Ulini vendet tuaja mandej IT-a ju tregon në mënyrën e evidentimit. Përndryshe kështu nuk po muj me fillu sesionet. Ju faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës të Kongresit të 4 të Mjekësisë, lut për vëmendjen tuaj. Ju lutem të afroheni
Dhe tani do ndisni shpjegimin e evidentimit nga IT-ja. Përshëndetje, a muj me pas vëmendjen e juaj vetëm pak? Desh të më dhonë vetëm disa sqarime lidhur me platformën e OQAS-it që kemi me bë evidentimin për këtë kongres. Kjo vlen pra vetëm për pjesëmarrësit dhe nuk vlen për ligjëruesin, nga se pikët e tyre do të gjenerohen automatikisht. Vetëm deshta më informu se secili prej juve i cili nuk është regjistruar në OT për me marrë pjesë në këtë kongres, nuk ka mundësi të qasën këtë platformë. Po ashtu, ju njoftojmë se për këtë aktivitet janë 6 sesione dhe do të shkojmë dhe për secilin sesion do të bëni hyrjen dhe daljen në mënyrë që të numërohen pikët. Pra, nëse për secili sesioni ka 2.5 pikë, që është i shpërndarë 6 sesione në 3 ditë, pra 3 sesione e keni sot dhe 3 sesione nesër. Nëse nuk e bën kompletimin e hyrjes, edhe daljes sesioni nuk është i kompletuar. Vetëm nëse muj me pas vëmendjen e juaj, nëse mundeni me njek hapat cilët unë ju jap tash për mënyrë që me regjistru hyrjen. Hapi i parë keni hapni një shfletues që e keni Chromin ose diçka tillë, është omk.kosova.dev. Besoj që hapni. Hapi tjetër, pasi të shkruani këtë adresë, ju paraqitet një formë e tillë e identifikimit. Këtu e shkruani email adresën cilën jeni regjistru në OT të mjekëve për këtë kongres. Ju presim pak, ju presim deri të shkruani email adresë. Te fjalkalimi e keni inicialet, emrin mbi emrin, e keni shkronjën e parë të emrit ose shkronjën e parë të mbi emrit. Nëse e keni mbi emrin me sh ose me zh, është vetëm s ose z. Po, vetëm shkronja parë. Pas kësaj, ju shfaqet vetëm futeni në llogari. Një identitet, po, inicialet o një identitet, falni. Rregull, tash të shkojmë te hapi tjetër. Pasi jeni fut në llogari, ju shfaqet kjo këtu. Edhe klikoni vetëm në këtë banerin që është këtu, mbi baner. Pasi të klikoni këtu, poshtë saj, bëni scroll, pra shkoni poshtë dhe i vreni këtu, i keni gjitha sesionet, nga 1 deri në 6. Sesionet i keni poshtë, vetëm bëni scroll edhe i keni poshtë. Edhe tani shkoni te sesioni parë dhe për me fillu çdo sesion, shkoni filla për me regjistru hyrjen. Edhe pasi të prekni filla, ju shfaqet një dritare e tillë. Edhe aty lejoni që kamera, ju bëni allow që kamera me leju kamerën me skanu kodin. Allow.
Mirë është, si del që kamera është e hapën, është rregull. Tani e keni kodin. Ky është kodi, nëse mundeni me skenu prej aty, nëse e keni edhe aboni. Ky është kodi nëse Okej, pasi ta keni skanu kodin, ju paraqitet pasi ta keni skanu sukses shumë kodin, ju del në kornizë shfaqet përfunda, po se tash doktor, tash. Shfaqet përfunda, me këto e dëshmoni se e keni evidentu hyrjen. Në momentin që del përfunda, hyrja është evidentu. Pas kësaj, mos i përfundon sesioni, vetëm shkoni përsëri te ky aplikacion, e prekni përfunda. Përsëri shfaqet kodi, edhe në momentin që shfaqet kodi, e skanoni edhe del kompletuar. Në momentin që del kompletuar, ju e keni kompletuar suksesshëm sesionin, edhe hyrjen e odalet dhe i keni marrë automatikisht pikë që janë gjeneruar për këtë sesion. Për çdo sesion do të bëhet forma e njëjtë. Për ndryshe nuk vlen nëse bëhet vetëm fillim ditës ose në fund ditës nuk vlen. Kështu që për çdo sesion do të bëhet forma e njëjtë. Kushdo që keni probleme, mos u shqetësoni që nuk mundi me marr pikë, tavolina ndihmëse janë brapa, gjatë kohës pauzës ose diçka mundi mu afru te tavolina ndihmëse me skanu kodin. Kushdo që keni problem, nuk mundi me skanu kodin ose probleme ndryshme. Kështu që mundi ndjekni sesionet e juaja, në ndërkohë mundi me ardhur mu afru te na. Faleminderit. Që. Okej, në rregull, është rregull. Vëmendje të nderuar kolegë, po fillojna me sesionin. Ju lutem, ulini në vendet tuaja dhe të kemi një qetësi, ju lutem. Po fillojmë me sesionin. Përshëndetje të nderuar kolegë.
Kam kënaqësinë që sot jam tu para jush në ditën e parë të Kongresit të 4 të mjekësisë të organizuar nga Oda e Mjekëve të Kosovës në bashkëpunim me shoqatën e endokrinologëve të Kosovës. Me temën Diabeti Melit, Qasja Interdisiplinare. Diabeti sot smundje mjaft e përhapur, shpesh me komplikime që vështërsojnë jetën e pacientëve që janë të prekur nga kjo smundje. Shpresojmë dhe besojmë që ky kongres do të shërbej për shkëmbim të përvojave të reja në trajtimin dhe menaxhimin e kësaj smundje. Ky kongres do të ketë përafërsisht 2000 pjesëmarrës, 60 abstrakte, 14 prej tyre janë në prezantime poster. Rreth 70 ligjërues, 16 ligjërues vinë nga vendet tona mike, si Shqipëria, Kroacia, Maqedonia e Veriut, Anglia, Gjermania. Miqve tanë nga këto vende i dëshirojmë mirëseardhje dhe qëndrim të këndshëm në Prishtinë. Kongresi ka 4 punëtori apo workshope me temat diabeti tek fëmijët dhe adoleshentët, trajtimi, stigmatizimi, realitet apo trillim, pompa e insulinës, këmba diabetike dhe ketoacidoza diabetike. Në kuadër të kongresit është edhe panajiri me kompani të ndryshme ku do të bëhet prezantimi i produkteve mjekësore. Falenderoj anëtarët e Këshillit Organizativ dhe të Këshillit Shkencor në krye me doktoreshën Merita për punën e palodhshme në organizimin e këtij kongresi. Falenderoj kryetarin e Odës së Mjekëve të Kosovës, dr. Klorat Sejdiun, për mbështetjen e vazhdueshme në organizimin e kongresit. Një falënderim i veçantë shkon për stafin e OMK-s për punën e palodhshme dhe të pakursyer në mënyrë që ky kongres të shkojë mbar. Kongresi të dëshiroj punë të mbarë dhe shumë suksese. Faleminderit edhe një herë. Mirëmëngjes, a ka mundësi ju lutem me qenë pak ma qetë edhe regjistrimin me ta bëni pak më vonë? A ka mundësi më ullë të gjithë? Ju lutem për qetësi. Të nderuar ligjërues të ftuar dhe vendor, të nderuar pjesëmarrës, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në Kongresin e 4 të Odës së Mjekëve të Kosovës dhe Kongresin e parë të Shoqatës së Endokrinologëve dhe Diabetologëve të Kosovës, me temë qendrore diabeti Qasja Interdisiplinare. Në emër të Këshillit Shkencor të këtij kongresi, jam shumë e nderuar dhe e lumtur që ky organizim i dimensioneve të tilla dhe mjaft reprezentativ nis punimet sot, dhe pikërisht muajin nëntor, muajin e ndërgjegjësimit të smundjes së sheqerit. Ky kongres ka gjithsej 17 ligjërues të huaj nga 9 shtete evropiane pjesëmarrëse. Janë mbi 80 punime të cilat do të prezantohen gjatë këtyre 2 ditëve, të ndara në 9 sesione të bazuara kryesisht në komplikimet e diabetit. Në ditën e parë, në 2 salla të mëdha paralele. Pra ju keni mundësi të zgjedhni sipas interesit tuaj në cilën sallë do të mundoheni të përcjellni ligjëratat. Po ashtu, do të zhvillohen edhe 3 punëtori shumë interesante për ketoacidozën diabetike, këmbën diabetike dhe pompat insulinike. Ndërsa po ashtu do të mbahet edhe një ligjërat mbi stigmatizimin e fëmijëve dhe adoleshentëve me diabet tip 1, që ende është problem serioz në Kosovë. Kemi kënaqësinë që një kongres i tillë përfshin inovacione të qasjes interdisiplinare dhe sidomos qasjes së trajtimit të diabetit. Ky takim shkencor do të jetë mundësi e shkëlqyer e shkëmbimit të përvojave klinike, akademike, institucionale,
dhe një mundësi shumë e mirë për të zgjeruar jetën e bashkëpunimit profesional. Në emër të Këshillit Shkencor dhe komunitetit të endokrinologëve dhe diabetologëve të Kosovës, ju uroj sukses gjatë prezantimit të punimeve dhe për ligjëruesit tanë të ftuar një qëndrim të këndshëm në Prishtinë. Uroj që kongrese të tilla të përbashkëta të organizohen edhe më tutje. Ju falemnderit. Tani, sipas agjendës tonë, ftoj profesor Zhelko Metelkon me temën Historia dhe ardhmja e diabetit mellit si model për sëmundje kronike jo të transmetueshme, roli kritik i personit në sëmundjen e sheqerit. Ladies and gentlemen, good morning. So we are starting this 4th Medical Congress, extremely important as part of our everyday and every year education about different fields, and this time in diabetology. So I would like to thank the organizing committee and the scientific committee to invite me to participate in this Congress and share with you something of knowledge and experience, what I collect during these 44 years of practice with the patient with diabetes. So in 20 minutes, this huge area definitely cannot be covered in details. So it will be more surface, but with 1 or 2 critical messages, what we will touch. And I will repeat that a few times during the presentation. And that is that treating chronic non-communicable diseases cannot achieve any results if our patient is not appropriately educated and not become a leader for treating his disease. So let's start. First part will tell us a few words about the chronic diseases. The second part, I will just tell you how we did actually in some mid-20th century the organization of healthcare, and then we will end it with some of suggestions which definitely will include that diabetic patient has to be educated patient about problem of diabetes. So let's start with that. So the ancient time, we know quite a few words in different books, but definitely everything was concentrated just to a lot of urination. And for that reason, somebody actually described it as melting the muscles because losing the body weight and a lot of urination. The other one just called that is a sort of urine diarrhea because of losing so much water. But that was also some very sympathetic, interesting, small thing or big thing of the fathers who actually recognized that if they left something sweet during the night and the aunt will come, can be used actually to detect his future son-in-law or daughter-in-law to see, do they maybe has disease calling as urine diarrhea. Type 1 diabetics
they definitely didn't know for it at that time, but definitely was a deadly disease, and the patients died actually very soon. So middle age definitely showed change. That is based on clinical data, and somehow the center moved from the kidney towards the stomach, to the abdomen, because they show the differences in type of food where actually they eat. Frequent urination still remained, and that was interesting that they recognized that as a problem, that patients are definitely hungry, eating a lot, and losing a body weight. That was definitely not understandable actually for the people that time. So as I said, type 1, actually, these patients died actually in a short period of time, and they somehow clinically recognized that the first problem become after 5 years with the problem of the nerves, 10 years with the problem with the eyes, and the 15 years with the problem with the kidney. Everything based on just the clinical data actually did not understand properly. So modern era is something what is definitely bring us much more information. And the question what I would like to answer after this slide is, do our diabetics in this present time close the cycle of control and treatment technically, and how much actually they are using that? So that was started with the animal experiments. So that is also a nice story that Mr. Puccini actually was diabetic, and somebody called the Madame Butterfly opera actually as a diabetes opera, just as relating to the problem that he wrote it, and with this disease. So as a student, somewhere in 1960s, actually the first thing what I had to do in the morning was just control the urine which patient actually collect during the last 24 hours. And that was non-specific reaction that we do not know is that the glucose or some other sugar. But anyhow, the first idea to see how much glucose or how much sugar is lost in urine show us that maybe we can somehow make a change with the treatment. So discovery of insulin is definitely the extremely important part of the history, and actually first time showed us that we can treat this deadly disease, although, as we know, Professor Jocelyn said, yes, we are now able to inject insulin to the patient, but much more we have to learn how to inject it. And enzyme-specific method was organized very soon afterward. And then at the end of the 20th century, we start with the glucometers. So actually, we made a weapon for our patient to control what is going on with his sugar. And then just starting with the 21st century, we have actually continuous blood glucose monitoring, which was extremely complicated when we started with that in 1970s. But now it becomes quite easily useful for use, and the patient is just recognizing that they will live till the death with diabetes, but now with the different sorts of insulin
and with the possibility to continuously can control glucose, will be able to regulate glycemia and possibly slow or stop actually the development of diabetes complication. So based on that, that was quite a long time when we reached this certain point. But with continuous blood glucose monitoring using the sensors at the present day, the possibility that every patient can use different sorts of insulin, which is actually appropriate for his treatment, is closed cycle, and every patient who is appropriately educated definitely can treat his diabetes and can definitely stop or slow diabetes complication. So looking to that brings us to something what we have to understand. The big difference between acute infectious diseases, the usually health worker is the responsible person, and usually say take antibiotic, go home, lay in the bed, and use a lot of tea, and 5 days, 6 days, the disease disappear, and very soon afterwards, the patient actually do not remember that they were sick. Compare that with the chronic non-communicable disease, doesn't matter which one, diabetes, hypertension, kidney disease, or whatever, actually is the diseases which are actually staying with the patient till the end of his life. So, and for that reason, they has to be ready to just to guide the treatment of disease the way what is definitely appropriate. So that is one old slide, but I love it because somehow now with the sensor and with the different sorts of insulin, our patient can drive his car and stay on the road. If it goes left to the hypoglycemia, correct the driving. It goes to the right side to the hyperglycemia, he is correct in the driving. So now he has the information which he didn't have actually till the, let's say, mid-20th century. This slide looks a little bit complicated, but I have to simplify that as all other things. On the left side, you can see the natural history of changing in our life in the certain period of time. Then that is this green part here, that is the place for the politicians. So United States, WHO, European Union brought and confirmed enormous declaration which mostly represents actually the preventive measure in their states. So the states are obliged to proceed with the document which they undersign, and starts here. After signed the document, nobody actually is taking care except I would say the very nice sporadic initiative, what is happening in some of the countries. So the second part of that is our usually daily work, our daily treatment, what we have. But the red one, which is staying at the bottom of the slide, actually are showing the biggest problem actually what we have. We are actually has to tackle with the problem of very expensive diabetes and some lethal complication of disease. What is the reason for that? Usually the reason, these first
2/3 of this slide at the upper part, the patient has not a complaint and he's not interested. But the very, very last one, he becomes very, very interested, very motivated. And after years and years of our education, he starts listening our education. Unfortunately, he built his motivation through the problem, through the pain. And what has actually happened if we do not follow this line on this way? We can distribute the population in different ways. So the green line here shows the families who has the correct lifestyle, and including the problem of food, the problem of exercise, the problem of hygiene, and so on and so on and so on. And we can expect this group of people will proceed increasing their life expectancy. The second group, this orange one, actually is showing the rich people. The people who think that they can buy everything what they need. So probably they will also follow to some certain point increase in their life expectancy, but they cannot buy everything. So that means this population will definitely live shorter than the people written with the green line. And then we have the most of our patients who do not care for our education, who do not care for their treatment, for everything that they will shorten actually the lifestyle. Is that true? You can see that on this slide, the bottom one, you can see this dark red population in United States, where the life expectancy becomes shorter, not much, but becomes shorter. Even worse, did not increase, just because of that way of living and that actual approach to the treatment. Also, on the other side, we can see that some of the countries already in the year 2000 say that the health care budget could move to bankruptcy because the number of patients, prices of new drugs and new technologies, and the number of patients with diabetes complications becomes higher and higher. So we will have not so much money how much we actually need for the treatment of such a patient. So in Croatia, relating the data from 2009, we can see that the most expensive treatment of complications. And it used, as you can see here, 11.49% of a total health budget. So the same on that way. And we know that the last data show that our patient who has the national insurance once upon a time is now paying almost 25% of their out-of-pocket money buying for diagnostics or treatment or some specific drugs. So academic Scrabble actually in 1965 recognized that the problem of education and something what is under that, the motivation of patients to become educated is in education, is in knowledge. So, and we started that in 1965, the circles, which we call Croatian model, and which actually show us the possibilities and the data which were recognized all actually around the world. Even more, soon, that started 65, 72,
we introduced actually the data similar like as for cancer to be put in official papers in Croatia, giving the possibilities what are our duties and how to help that. So as a curiosum, I have to say that 1 week diabetologists didn't work in the center. They just moved, going around seeing patients at their homes if they could not comfort for the control or something like that. So that was some specific things what was extremely important, accepted in Croatia, in former Yugoslavia, in Europe, and in whole world. So as a model. The main thing is the open communication channels, which help us to know to whom I'm speaking with when I call somebody in some different center, other center, somewhere in Croatia. So, and on that way, 2 meetings every year was necessary to somehow to balance the services what we are doing in the center and what we are doing in some other centers on the other part of country. And so actually we recognized that we do not know how to educate our patients. And so we started with the professional educator, with the psychologist, with the psychiatrist, so who came teach us the first line of medical officers. Then the medical officers moved to the families, to the patients, trying to introduce the knowledge and make them ready to drive this car, what I showed previously, with most of security. So, and now you're on this slide, for this year, you can see how many meeting and education actually was performed in a country. So, and that was Croatian model with the university clinic, Vrhovac at the top, with the regional centers, primary health care, families, patients, and the total population. And that really brought us the good data. Even more, on the international scene, we can say that we have the postgraduate study where the participants came from all the countries in the world except from Australia. We had not any student. Besides that, following that what we are doing, we need the evaluation. So we start CrowDiabNet as a computer, which was also made as usually people say, based on KISS. Keep it simple and successful. Because if you have too many data, nobody will actually feel that. And this CrowDiabNet, everything what you wrote in your computer automatically was transferred to the register. So that was the work what we did in our clinic. Ivana was there, Tamara was there working with that, and Continuum as an informatic shop. So that means that it was easily to find the data about everything. Result of CrowDiabNet was used to confirm the potency of useful tools in the population register and improvement of the healthcare. So that was extremely important. And based on that, the national program was created with the information for everybody. Again, trying to make it very simple. So that means that we need to increase the number of newly registered patients. We should try to diminish the number of leg amputation, blindness, and stage renal diseases similar, and to get the pregnancy outcome actually similar to non-diabetic.
So that was since 2010. Then some certain administrative measures were made, and some of the activities are still sleeping, and I hope it will wake up again. So besides that, when we are looking to the future, we definitely know that we have a lot of new medication with a different treatment and the different very positive result. So insulin was transferred in many different modifications, and especially in type 2 diabetic, we can say that working with new drugs can help us, but we have to take care because some of that drugs has to be followed for some period of time to find a possible problem. Then the second group, the second line of pipeline, or something what is new coming, is the therapies aimed to regeneration of the pancreatic cells with a pluripotent stem cells. So that is also extremely interesting, actually, future activity. Immunotherapy is not new, but the solution is not yet resolved. But definitely the activities and the investigation is still there. The new things is some relating to the food, but dietary was the big question from the ancient age. But now we definitely have the possibilities, we have some preparation which could help us to help patient to organize his food every day. Microbiome-based therapies for diabetes is different activities which through the gut definitely help us to stabilize some metabolic effects in the body, and on that way can actually help us to keep the regulation of diabetes better. So then we have this code number RVX208, which actually is a stimulator and a part and a blockator of some pro-inflammatory and atherosclerotic gene transcriptions, helping people to move further. And then we have also the hormone-based therapy and found hepatic insulin-sensitive substance, which is also in a scientific pipeline, but is happy to that it, like insulin, can move glucose to the muscles of our patient, so helping him in his strength. So the conclusion of all this story is the Croatian model and something what remains of it in this sleeping phase. And definitely we can, as the data collected still with the Croatian model was in 1996. So showing that before, when the program was very active, we have actually 3 visits to the primary health care and only 1 hospitalization. After all the changes happened, it was changed that we have 8 to hospitalization. So that is quite a big difference. In future, as a conclusion, we have to say that it is extremely dynamic field, evolving with new treatment paradigms, targeting various aspects of pathological causes, both for type 2, which is many of patients, but also type 1. And now I will repeat the second time. According to the World Health Organization, in 2045, we can expect 700 million diabetic all around the world.
Do we have 700 million health workers all around the world? I'm not sure. So, and that means that we have not enough time for all that patients if we do not transfer the knowledge to them and just keep on the backside, just as a consultant. So, and the second thing is that if we do not achieve this, definitely life expectancy will become shorter, and probably, as I said previously, actually the bankruptcy of the budget is in front of us. And like the sentence that somebody who is fed do not believe that somebody can be hungry, so our diabetic patients are quite the same. We can see that in a time when the diagnosis, in the time when the diagnosis was made, we see that our treatment possibility, especially today, injectable, non-injectable, are huge. But the patient who does not feel any problem is not motivated to listen and not motivated to treat. But as time is passing, and we see that the death is closer or the complications are present, patient who was not motivated at all at the beginning becomes extremely motivated, and who would make everything what he can just to help himself. But in that time, although the motivation is definitely huge, we have actually very, very small things to help them. The patient-centered model say that all these things what we have for use for our diabetic patient definitely is not too much. Because patient-centered model shows that every patient or a group of patients needs some specific way of treatment. So that even more increase the expenses of the treatment. And more and more papers now showing that microangiopathy is something what respond on the non-regulated glycemia and start the complications of large vessels, of the neurons and the heart and kidneys and all the things what we thought that they are developing separately. It seems that the most important denominator of complications are just, the microvascular basin. Of course, we have to add to that, and the inactivity and the nutrition, the smoking. We can see that through the neregulated diabetes, but anyhow, even then also has a touch in that. And at the end, I just want to once more to repeat that. That is on the left side, this green triangle actually shows that we have, if we want to survive, and if we want that our friends and our family survive with diabetes, we definitely have to think about the primary prevention in our everyday work. And the complication has to be just, I would say, much, much lower number of patients in that. And what is happening at the present time, we are facing and fighting with the problem of complication. The primary prevention is definitely at the bottom of our everyday activities. And that is definitely
not good for the future. Our patient, our population has to be known, has to know that diabetes is here among us, and that definitely we have to think of that before actually is diagnosed, and if diagnosed, to help ourselves not to develop a late diabetes complication. Thank you very much indeed. Thank you, Professor Metelko, for your excellent lecture. Kolegë të dashur, ju kisha lutë, ndoshta për herë të fundit, ndoshta s'ka me pas më nevojë me mbajt qetësi. Është e pamundur me mbajt një ligjërat me këtë zhurëm. Ti respektojmë ligjëruesit, kanë ardhur nga jashtë, secili ka bagazh më të mirë e më të fortë se sa tjetri. Janë të gjithë shumë të mirë. Ne sot jemi mbledh për me i ndëgju. Regjistrimin e bëni edhe pak ma vonë. Ti respektojmë ligjëruesit. Nëse ju nuk mbani qetësinë, nuk mundemi me vazhdu. Jemi diku 25 minuta apo dhe gjysore me vonesë për shkak të regjistrimit me vonesë dhe vonesës juaj që keni ardhur. Në ora 9 është dashur me fillu. Regjistrimi është dashur më kry më herët. Ju kisha lutë për mirë kuptim. Tash pja fjallën profesor Metelkos, vazhdoj t'i thras ligjëruesit tjerë. Thank you very much. So I would like to ask Professor Ivana Pavlic-Rehner to say her lecture about the problem of healthcare for adults with diabetes mellitus. Old friends, and hopefully to make some new friendships and to renew some experiences from long ago. Years back, when I was a young physician, I always envied at such conferences the seniors who might talk about their experiences and thinking and not be very careful to structure the studies. Well, now I'm a senior, so I want, and I can't because I recently retired, tell you about anything recent my research is on, but what I will try to share with you, where do I see the priorities in diabetes healthcare and what I think should be changed in what is in our health profession hands, what should we change in our attitude and in our approach to the patients. So I listed here some major improvements in diabetes care since I've been working. So I should say that the first thing, the possibility of self-monitoring of blood glucose, which started in 70s, 80s, is the major part. It gives a tool for the patient to see what's going on. And then on and on, I won't now list all these things you can read. We have newer and newer drugs. We have newer and newer technologies. It all gives hope. But the unhealthy style of living from the patient can compromise anything. Even in insulin-dependent diabetes, that's an old term, but I like it. Because diabetes is endocrine disease with a deficit of a hormone only in 1/10 of diabetic patients. The others do have insulin.
maybe too much insulin, but they don't respond. That I'm talking about type 2. In type 1, there is a lack of insulin. And of course, the major thing was 100 years ago when insulin was available. But even type 1 diabetics with appropriately given insulin, if they live unhealthy, they don't achieve good glycemic control. They do survive. They might have a little less ketoacidosis, but they don't have good control without a healthy lifestyle. We can't cure diabetes. We can't say one day, well, the patient has no diseases anymore. So the treatment goal is to prolong the healthy life of the patient and to sustain the quality of life. Today, and that's the illustration of American Diabetes Association, a holistic approach is accepted, as my predecessor had said. It's not only enough to have good glucose concentration, you have to control the blood pressure and so on and so forth, and to enhance the healthy living style, which is also by American Diabetes Association showed in this slide, where this is kind of a temple of good diabetes control. The basement is the lifestyle modification and the diabetes education, which enables healthy lifestyle. Diabetes Day, somebody mentioned, was a few days ago. It's always in November, the 14th of November. The theme for days of these last 3 years is access to diabetes care. And the theme for this year is exactly diabetes education. There are 7 critical points in education, which is accepted by all the professional associations. I should say that the core is problem solving of the patient. The patient should not only know what's going on, but have some ideas how to solve that problem. It's a cartoon, but you know, what goes in healthy or non-diabetic person mind? Well, will it rain today? They said it would rain, and it varies a lot. Well, should I take umbrella or not? And now imagine a well-trained and well-educated diabetic person. What she has in mind is, oh, what am I going to eat? What dose of insulin should I get if she's on insulin? If not, whatever, what eats for that. And she's calm. She's not, but she's not smiling. So our approach to this person should be very careful. The core is communication. If the patients don't understand us, and if this communication is not really sincere and not really good, there is not to expect much good of the education. In communication, the language is very important. So important that I should speak Albanian. Unfortunately, I can't now. And there are strict rules which kind of language should we use with the patient. I won't read all this, but the point is respect, sincerity, not lying, and centered to patient.
it's not important whatever happens in diabetes, but what happens to this particular patient who is sitting with me. This all is aimed to change the lifestyle of a patient. And what can it really make a change? Can it really reduce the cardiovascular outcome? Can it really prolong the life of a patient? Well, it was a trial which was published some 10 years ago. Look ahead. They divided the study participants in those who had intensive lifestyle control treatment and those who had normal. These are the controls. It's not that they were not educated, but they were educated in normal way. By the end, not big difference in cardiovascular outcomes were, and not big difference in mortality. What is the explanation? Look at these curves. In the first years, there was a big improvement in those who were in intervention group. But there was also some improvement in those in control group, which normally happens in the studies. The very fact that the patient is in a study makes some improvements. We can discuss why. But after the third year, again, the separate trend. So even in the study, even with the best approach to the life changes, the behavior of patients changed over time. They kind of became resistant to all the educational improvements, and their body mass index was higher, the waist circumference was higher, the fitness was lower, and glycosylated hemoglobin was worse. But that I want this explained in details, but you can look, and I think it's pretty clear. That's one natural experiment, unfortunate experiment. In Cuba, they had a huge crisis in the beginning of 90s. Sincerely, I was not aware of it, and probably not anybody here, because at that time, we had problems of our own. But in Cuba, it was so bad that people were on the verge of starving. What happened? Look at the right-hand slide. This curve, which goes down and then again up, is the prevalence of obesity. They were hungry. They were more physically active, which is shown on the left panels, and even the health situation was not very good because it was the crisis. And the last panel shows in the beginning, the mortality of diabetes was sustained. It was not worse. It was better because these hypocaloric diets and a lot of exercise had an impact later. I am not suggesting that we should go in a crisis and close to starvation, but we have to do something about our metabolic perspective. And that's, again, one should say education, but education so far doesn't work.
because it's mostly based on the didactics. And today, in the era of internet and Dr. Google and whatever, every patient can, with a few clicks, if he is familiar with this, get a lot of information. But what we have to do is to provoke behavioral changes. And that's, the panel shows an idea born in 80s and firstly published in 90s of empowerment. Well, that's different. That's more active approach to the contact with the patient. In this sense, in traditional sense, diabetes is a physical illness. In this empowerment sense, diabetes is biopsychosocial illness. So it's not just medical intervention necessary, but also the other. Provider-patient relationship in empowerment model is more partnership. The patient shares responsibility. The provider is a resource person. The provider is a stick, the one who is a resource for the information, but not the one who makes final decisions. Final decisions are shared. The goal is not a compliance, but the patient's, sorry for the errors in writing, the patient's informed choice. So it's not the patient is listened to me and compliance, but he decides to do what is necessary for his health. That's why this motivation for behavioral change comes from the inside, from the patient, not from the outside, not because he's afraid or whatever of me or whichever health specialist. The power is shared. Does it work? Well, it seems it does. The first analysis of the randomized trials based on empowerment showed that there is more knowledge about diabetes, there is more empowered as expected, but there is an improvement in hemoglobin A1C. So I think both Professor Metelko and me gave a good arguments that education is important. But where's the catch? Is really the education of the patient the Cinderella of diabetes care, what they say in this? It is. The funding for research of this is less than 5% of funding of all the researches. Some of us still don't consider it important. Leave it to psychologists, leave it to diabetes educators. But the fact is that the empowerment, this behavioral model should be a part of every medical consultation. The United States National Institute for Health and Clinical Evaluation gives guidance that a professional should have training on behavioral sciences. It's getting better. I wanted to show you this. This is about a situation in United Kingdom. When they say that fortunately at medical schools, there are more and more education on humanities, including behavioral scientists, in the curricula of medical students and students of nursery. Here in our country,
When I started to work, late Professor Skrabala, who founded modern diabetology in Croatia, forced us all in courses called Education of Educators. And we were taught about this behavioral scientists in this. Later, it wasn't that much, but this is why I want to talk about this. And this is why I hope that the present inclusion of more humanistic sciences in the curricula of any medical education is getting us to the goal. And on the end, yes, there is a physician, somebody who wants to help us in each of us. We can do a lot for us. The duty of medical professionals is that we have to provoke and to evoke and help this to work. It is not recent. This was said by Hippocrates, on which oath we all do after graduating from the medical school. Thank you. Thank you very much, Professor Renner. So we are moving to the third presentation. I would like to ask Professor Agron-Ili to present the lecture, Impact of Diabetes Treatment in Albania. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar drejtues së seancës, të dashur kolegë, është kënaqësi që të jem pjesë e këtij eventi të rëndësishëm që bëhet këtu në Prishtinë dhe falenderoj Odën e Mjekëve të Kosovës, Shërbimin e Endokrinologjisë me doktoreshë Meritën, me këtë ftesë për të diskutuar në lidhje me diabetin në Shqipëri. Sigurisht të flasësh për diabetin në Shqipëri duhet të kesh një kujtesë dhe të japësh vlerën që kanë pasur figurat e diabetologjisë shqiptare, themeluesi i saj, profesor Fezi Hoxha, i ndjekur nga profesor Hektor Peçi, profesor Yusuf Kalo dhe profesor Feçor Agaçi. Dhe një minjoj duhet kaloj për doktoresh Dita Merkurin, e cila ka qenë një nga drejtuesit të shërbimit të endokrinologjisë dhe kemi bashkëpunuar shumë për ngritjen profesionale të mjekëve të rinj endokrinologë. Të gjithë e dim që diabeti ka një rritje, 13% të rritet në Europë, 61 milion janë në Europë në diabet. Dhe diabeti shikojmë përshkon në zonat urbane më shumë dhe në 45-ën do kemi 2% e kësaj popullate. Por ajo që na shqetëson gjithë është që 46% e diabetit nuk dihet që kanë diabet. Dhe kjo popullat mund të rri prej vitesh dhe të bëj komplikacione dhe të zbulohet si rezultat i komplikacioneve. Por nuk është vetëm diabeti një ranë, por është edhe ajo që themi prediabeti, dëmtimi i glicemisë së dhe tolerancë e dëmtuar e glukozës, të cilët janë prezent në qenë përpara se të shfaqet diabeti. A është diabeti shpërndar sipas mundësisë ekonomike? Jo. Diabeti prek të gjithë shtresat, prek të gjithë popujt dhe shikojmë që vendet të cilët kanë të ardhura më të larta paguajnë më shumë për diabetin. Vendet që janë me mesatare të ardhura paguajnë më pak dhe ato që nuk kanë shumë buxhet paguajnë më pak. Pra diabeti trajtohet ndryshe në vende të ndryshme sipas mundësisë ekonomike. Le të kthehemi në atlasit të fundit të 2021 të IDF-s. Çfarë thotë? Thotë që 1 në 10 persona 20 deri në 80 vjeç mund të kanë diabet dhe shkon shifra shumë e lartë. 537 milion njerëz me diabet, një kontinent i madh që është diabetik. 1 në 2 persona me diabet janë të padiagnostikuar, 240 milion. Dhe ajo që është shqetësuese, kemi tolerancën dëmtuar të glukozës ose prediabetin në 521 milion. 1 në 5 njerëz me diabet janë mbi 65 vjeç dhe kjo bën që diabeti shoqërohet me sëmundje të tjera kardiovaskulare, renale që janë të asaj moshe. 1,2 milion janë fëmijë dhe adoleshentë me diabet tip 1 në moshën 20 vjeç. Dhe 1 në 6 lindje mund të ketë hiperglicemi në shtatzani që shkon rreth 21 milion
dhe 6,7 milion vdekje fatkeqësisht lidhen me diabetin dhe sigurisht 11,5% e shpenzimit totalet në shëndetësi shkojnë për diabetin. Si është diabeti sot? Shikojmë që në një të dhënë në 2015 ishte 8,8% dhe sot e kemi 10,1% dhe mendojnë që kështu shifër do shkojë 12%. Pra të gjithë duhet përgatitemi për këtë pandemi të madhe që po vjen dhe po rritet. Le të kthehemi te diabeti në Shqipëri. Në 2003 sipas IDF-s shkonte rreth 3,8%. Por në një studim që u bën atë kohë, u pa që popullata diabetike shkonte 6,3%, nga e cila ishte 2,9% dhe 3,4% diabeti. Dhe ajo që shikojmë, kemi dhe atë që quhet prediabet, që ishte në shifër të 2,9%. Sot në Shqipëri bëhet si rezultat i investimit që bën qeveria shqiptare, bën kontroll mjekësor bazë. Të gjithë popullata i nështrohet këtë kontrolli. Dhe çfarë shikuam? Shikuam që 4,1% ishte diabet për herë të parë dhe 12,5% është prediabeti. Dhe po t'i kthejmë shifrat e themi si është diabeti në Shqipëri, 6% diabeti i njojtur, 4,1% diabeti për herë të parë dhe shkon 10,1% shifra e diabetit në Shqipëri. Popullata diabetike dhe prediabetike 12,5%. Pra shifrat janë alarmante dhe tregojnë që neve duhet përgatitemi të bëjmë një strategji për të mbrojtur nga kjo fortunë e madhe që po vjen. Çfarë ndori kontrolli bazë? Që popullata diabetike është obez, 24% janë obez dhe 42% janë mbi peshë. Dhe po t'i kthesh IDF-s të dhënave të fundit të atllasit, i jep një shifër akoma alarmante që thotë diabeti në Shqipëri duhet të jetë 11,5, por deri tani ndoshta është diabeti i fshehur që nuk e di. A janë shifrat tona reale dhe të shikojmë si janë në regjonin. Dhe po të shikojmë, Shqipëria, Kroacia, Bosnia, Maqedonia e Veriut kanë shifrat e larta dhe ato të diabetit. Tregojnë që nuk është vetëm Shqipëria e prekur nga kjo sëmundje. Të gjithë neve jemi në praktikën tonë, trajtojmë të sëmundje me diabet. Jemi mjek familje, jemi endokrinolog, por shikojmë të sëmundje me diabet. Dhe çfarë kërkojmë te ky diabetik? Kërkojmë që të ketë sa më pak ndërikime. Po shikoni retinopatia prek 1 në 3 persona me diabet. Sëmundjet kardiovaskulare 2 herë më shumë te personat me diabet. Sëmundja renale 10 herë më shumë prevalent se popullata jo diabetike. Këmba diabetike që është një sesion i veçantë që ta diskutojmë, çon amputacione të sëmundjeve. Dhe nga ana tjetër stroku dhe neuropatia diabetike, të cilët janë pjesë të dëmtimeve që bën diabeti. Sëmundja kardiovaskulare është problem madhor. Standardet e fundit të diabetes care që janë botuar të ADS flasin për një rrezik të madh dhe duhet si të menaxhojmë këtë rrezik. Diabetikët kanë rrezik 2 deri në 4 herë më të lartë për sëmundjen e arterëve koronare. Dhe personat me diabet të njëjtur dhe me sëmundje artere koronare kanë rrezik mortaliteti që shkon 45% për 7 vite dhe 75% në 10 vite. Dhe ata që kanë diabet dhe kanë kaluar një infarkt miokardik kanë mundësi të bëjnë me popullatën tjetër risk më të madh dy fishin e asaj. Nga ana tjetër, diabeti ka rrezik të lartë për strok, 2 herë më të lartë në krahasim me popullatën e diabetike dhe sëmundjet e artereve periferike shkojnë 20 deri në 30%. Dhe shkon si shkak kryesor i amputimeve në 50% të popullatës. Sigurisht, ky tempull na kujton të gjithë dhe të themi të mendojmë, një person me diabet si duhet ta trajtojmë? Duhet të normalizojmë glicemin, duhet të normalizojmë tensionin arterial, duhet të normalizojmë LDL-n dhe duhet patjetër të fusim protokoll trajtimin me agent kardiorenal mbrojtës. Hipertensioni. Sot të gjithë masin tension dhe themi mire ke, prisa e ke të lartë, hajde radhës tjetër. Tensioni sot në guideline duhet jetë 140-90 maksimalja. Dhe sigurisht personat që kanë tension më të lartë kanë risk më të madh. Dhe prandaj kërkojmë që të mbajmë tension 930-80 në mënyrë që popullatë mos ketë mundësi të bëjë komplikacione. Sipas të dhënave tonë, 58% të sëmundjeve me diabet trajtohen për hipertension. Por trajtohen pa janë shifrat reale, duhet parë në mënyrë që protokollet të shkojnë drejt një normalizimi të hipertensionit.
Lipidet dhe diabeti. Sigurisht, vdekshmëria është më e lartë dhe risket kardiovaskulare dhe ishemia cerebrale në lidhje me vlerat e LDL-s. Një LDL e lartë do të çojë patjetër në komplikacione. Dhe sot duan të japin të dhëna sipas studimeve që popullata diabetike ka një dislipidemi rreth 60%, krahasuar me prediabetin që e ka 46 dhe popullata normale 40%. Por a është dislipidemia problem? Sigurisht është problem sepse vetëm 23% e popullatës që mjekohet realizon objektivin. Pra ne mund të japim mjekim, po sa shkon LDL-ja? Është LDL-ja në 100 të shifrat që duhet, apo merr mjekimin dhe mbajmë LDL-n 170? Dhe në popullatën me diabet tip 1 kemi rrezikun dhe sigurisht 26% e fëmijëve mund të kenë dislipidemi. Që na tregoi kontrolli bazë? Tregoi që popullata diabetike në Shqipëri me kolesterol mbi 220 është 45%, me trigliceridë mbi 150 është 47% dhe me LDL fatmirësisht mbi 165 është 24%. Apin duan, pijet, dhe fatkeqësisht, sipas të dhënave tona, janë 17% e diabetikëve që pin duan. Pra, e thjeshtë është të bëjmë edukim, informim, mos pirjen e duhanit të paktën tek popullat që të kemi mundësi ta minimizojmë rrezikët që mund të sjellë diabeti. Ekuilibri glicemik është një problem që neve kërkojmë të gjithë matjen e hemoglobinës së kriptizuar. Të gjithë janë ndërgjegjshëm që janë dy studime të mëdha që është United Kingdom Perspective Diabetes Study dhe Diabetes Clinical Trial që tregojnë që ulja e hemoglobinës së glukozuar 1% ul komplikacionet. Pra 1% hemoglobinë glukozuar ulen 43% amputimet, 37% smundjet renale, 21% ulen vdekjet dhe 14% infarkti miokardit dhe 12% stroku. Pra 1% hemoglobinë ulje kemi ndihmuar 20 dhe 40% paksimin e komplikacioneve. Sa është hemoglobina e glukozuar në Shqipëri, sipas të dhënave të fundit shkon 8.17. Duhet patjetër ta çojmë tek shtata që kjo popullat të mbrohet nga këto komplikacione. A janë vende të tjera në Ballkan që trajtojnë diabetin dhe kanë hemoglobinë të glukozuar? Sipas të dhënave të studimit shikojmë që e kanë hemoglobinën në 6.5, 20 dhe 30%. Pjesa tjetër noton në hiperglicemi në hemoglobinë të glukozuar mbi 7% tregon që është e riskuar për ndërlikime. Nefropatia diabetike është një problem madhor për arsye sepse 20 dhe 40% e popullatës me diabet preket nga nefropatia. Dhe po të shikosh, nefropatia që e cila përbëhet nga dy elementë, nga ulja e filtracionit glomerular dhe prania e albuminurisë dhe shkon 10-30% dhe 14% të dyja bashkë. Por, mos harroni që vdekshmëria është më e lartë në popullatën e cila ka sëmundje renale kronike, e cila kur shoqërohet me diabet rritet në 11 vite dhe kur shoqërohet me sëmundje renale kronike me diabet shkon 16 vite më pak në gjatësinë e kësaj popullate. Dhe avant stadi është studim që tregoi që vdekjet kardiovaskulare janë në proporcion me rritjen e albuminurisë dhe me uljen e filtracionit glomerular. Dhe të sëmundjet të cilët kanë një faktor që kanë albuminurin, mortaliteti rritet 2.5%. Po të kenë dhe ulje të filtracionit, do të kenë një mortalitet 3%. Dhe me të dyja, mortaliteti shkon akoma më lart 5%. Dhe për të ulur këtë rrezik, të gjithë e kemi të qartë uljen e filtracionit glomerular, rritjen e albuminurisë barabartë me nefropatinë diabetike dhe me komplikacionet. Por ato që thanë, sot industria farmaceutike ka ofruar preparatet siç janë frenusit e sodium glukozë transportore, të cilët janë të rekomanduar si një insuficiencë kardiake dhe një insuficiencë renale në stadiet prekoks për të parandaluar këtë. Dhe sigurisht të dyja këto elementë që ne shikojmë këtu janë elementë të cilët janë të rinj dhe duhet të futen patjetër në protokollet e trajtimit të diabetit, jo vetëm për të ulur hemoglobinën, por për të mbrojtur këtë popullat nga dy rreziqe të mëdha kardiovaskulare dhe renale.
Studimet në Shqipëri tregojnë që mikroalbuminuria është 40% dhe makroalbuminuria 2.8%. Dhe atë që shikojmë dhe që është shqetësuese, kemi praninë e mikroalbuminurisë 33% në diabet për herë të parë. Tregon që ne zbulojmë shumë vonë diabetin dhe komplikacionet janë prezente. Dhe nefropatia sigurisht koston e ka të madhe, sepse çmurët përfundojnë në dializë. Dhe po shikosh 2020 ka qenë 22% personat me diabet që bënin dializë dhe sot e kemi 27%. Pra shifrat janë alarmante që tregojnë që kjo popullat duke shkuar drejt dializës do na kushtojnë më shumë dhe do ketë një çori të mirë. Retinopatia diabetike është problem i madh, sepse kemi 1 në 3 persona mund të kenë retinopati. Dhe shikojmë që në 2040 do kemi rreth 70 milion persona të prekur nga retinopatia. Dhe nga ana tjetër shikojmë që në diabetin tip 1 kemi retinopati në 25%, por mbas 10 vjetësh shkon 75%. Dhe në diabetin tip 2, në 5 vjeçarin e parë mund të kemi 35% dhe shkon 55% retinopatia mbas 10 vjetësh. Dhe sigurisht ulja e hemoglobinës 1% do na çojë në 40% ulje të retinopatisë, ulja e tensionit 10 mm të shtyllës do ta çojë në ulje 35% dhe dislipidemia dhe pesha janë elemente të tjera. Çfarë thonë të dhënat në Europë në lidhje me retinopatinë? Tek të sëmurët janë për të parë me diabet, shkojnë 6 deri 11. Dhe atë që shikojnë neve, popullata në 2003 ishte 12% e popullatës zbuloheshin me retinopati, kur nuk dini që kishin diabet, u ul në 9% dhe vetë shikojmë rezultatet e fundit që do kemi. Pra retinopatia nuk i përket vetëm oftalmologut, i përket mjekut familjes, i përket endokrinologut, të tre së bashku duhet patjetër të bashkëpunojnë. Mikimi i diabetit është problem kudo. Guideline-et janë të bukura, janë shumë moderne, i aplikojmë dot në këto guideline. A kemi ne mundësitë tona financiare që t'i themi një person me diabet, shiko duhet marrë këtë preparat, sepse është më mirë për të mbrojtur, por sigurisht kanë kosto financiare. Dhe këto kosto financiare sigurisht duhet të mbuloj patjetër shteti përkatës. I bukur është ky slajd po ta shikoni në ecurinë e diabetit. Kemi një diabet i cili ka qenë prediabet, shkon bëhet diabet dhe mbas 10 vitesh ulet insulinosekrecioni. Pra mos prisni që këta të sëmurë të vazhdojnë tabletat gjithë jetën. Mbas 5 dhe në 10 vjetësh mendoni për insulinoterapinë, sepse është vetë evolucioni që bën diabeti duke ulur insulinosekrecionin. Në Shqipëri si mbas fondit shikojmë gjinia është e njëjtë. Atë që shikojmë, popullata më shumë diabetike është në moshën 60 dhe 70 vjeç, dhe nën 30 vjeç është në moshën 20 vjeç. Si trajtojnë në Shqipëri popullata diabetike? Shikoni në diabetin tip 2 kemi 36% të popullatës janë nën insulinoterapi, dhe ne do vazhdojmë të rrisim mundësinë e insulinoterapisë, sepse është një element protektor për sa i përket dhe ekuilibrit të diabetit. A trajtojnë të sëmurët, sigurisht trajtojnë në Shqipëri dhe fondi që është institucioni i sigurimit shëndetësor i jep 73% të popullatës marrin deri në 5 pena, 21% marrin deri në 10 pena dhe 5% mbi 11 deri në 15 pena insulinë. Por diabeti duhet të trajtohet kudo, si në veri në jug të Shqipërisë, dhe sigurisht numri i diabetikëve shton e rritet. Neve duhet patjetër të rrisim forcat tona, bashkëpunimin ton, duhet patjetër mjeku familjes të jetë partneri jonë në trajtimin e diabetit. Nuk trajtohet diabeti me 67 endokrinologë që ka Shqipëria dhe të mbulojmë neve një 150.000 diabetikë që mund të kemi. Dhe i bie ka vende që një endokrinolog duhet të mbulojë 2600 diabetikë. Dhe si përmbledhje për në Shqipëri, diabeti është në rritje. 10.1% janë aktualisht, 12.4 është prediabeti, hemoglobina është e lartë, nga 8.5 ka vajtur 8.17, 58% kanë hipertension, LDL-ja është 24% mbi 165, 27% të sëmurëve shkojnë në dializë, popullata që marrin insulinë në diabeti 2 është 37%. Ju falenderoj dhe gëzuar dhe festat.
E falenderoj shumë profesor Agronyllin për këtë përshkrim gjithë përfshirës të punës së tyre në Shqipëri, edhe gjithë këto statistika interesante. Tani kohën e kemi shumë të limituar edhe për diskutim, edhe pse kishte me pas një diskutim jashtëzakonisht të mirë, po jemi shumë keq me kohën, kështu që nëse ka dikush ndonjë pyetje, vazhdojmë shkurt me diskutimin, edhe t'i lëm kohën sponsorit tanë kryesor me 3 tema shumë interesante. A ka dikush ndonjë pyetje lidhur me ligjëruesit? Unë kisha një pyetje për profesor Agronin, ju thatë profesor HBA1C është diku 8.1% e popullatës, a përfshihen këtu, si ka qenë mostra, ka qenë për gjithë pacientët, do më thënë, me diabet, ose zgjedhë një mostrë e rastit, apo janë pacient në ambulant, apo intrahospitalor, sepse në Kosovë, me punimet e fundit të përgatit për kongresin, pam që në ambulantat tona specialistike, pacientët që nuk ka nevoj për mu trajtu, e kishin hemoglobinën shumë mirë, rreth 7 dikund. Ndërsa ata që i hospitalizonim, hemoglobina sillej mbi 10%, ashtu besoj që në çdo vend të botës. Si është? Faleminderit doktoresh Melita për këtë ndërhyrje. Hemoglobina e glukozuar sigurisht në shërbimin spitalor është e lartë, sepse njerëzit që vinë dhe shtrojnë në spital kanë ndërlikime, kanë diabet të lartë dhe shtrojnë dhe hemoglobina del e lartë, 10-11% adeleve në Tiranë. Të dhënat që marrim neve i marrim në mostra të ndryshme që bëjmë të diabetit, nuk është se neve kemi marrë 80.000 diabetik dhe kemi bërë hemoglobinën e glukozuar, por marrim mostra tek 1.000-2.000 persona random dhe shikojmë si është hemoglobina e glukozuar. Dhe të dhënat deri tani janë tek 17, kur të mbarojmë gjithë studimin Aldiabin 22, do t'ju informojmë për sa i përket sa do dali hemoglobina nacionale në një prerje më të madhe të popullatës diabetike. Faleminderit. Faleminderit profesor. A ka pyetje dikush? Po doktoresha Lule, vetëm mikrofonin s'di që është ta sjellin atje. E super. Po qetësia, apo është sa e rëndësishme? Se nuk do të hupi që u marr kohën, do të shkoj, do të kaloj, do thot në pyetje direkte, me të cilën unë për 2 vjet kam qenë shumë e ngarkuar për pacientët të cilat gjatë periudhës së Covidit, të cilat kanë pas predispozita për përkeqësime apo si shputa diabetike apo asi, më intereson edhe për profesorin edhe për profesoreshën, a kanë pas ata ndonjë strategji gjatë periudhës së Covid-19, çka kanë ndërmarrë, kanë pas ndonjë plan, çka kanë ndërmarrë për pacientët të cilat ishin dashur të trajtohen në spital, po ka qenë e pamundur për shkak të kufizimit, sepse prioritet kanë pas pacientët të cilat kanë qenë smur prej Covidit, edhe a ka pas rritje apo incidencë e vdekjeve si pasojë e përkeqësimeve. Pyetja ishte për kënd, doktoresha? Për të dytë edhe për profesorin, nëse janë, po më duket një sloven apo kroat. Kroat. Të dytë janë kroat, atëherë njëri. Okay. Atëherë profesor Ivana, do you understand the question? What was your strategy during the COVID-19? How you managed with the patients' treatment, because they most of them were in the home, and how and also the prevalence of mortality or something like that after the COVID in Croatia. Well, first of all, as I said in the beginning, I'm retired, so I can't tell you on the first hand, but yes, the mortality, one of the major risk factors, which is published by our Institute of Public Health, one of the major risk factors of fatality in COVID patients was diabetes.
So those people were treated very seriously. In spite of everything, the mortality of COVID in Croatia was one of the biggest in Europe. So does it answer your question? Thank you, Profesor Ivana. Na tash për shkak të kohës duhet me mbyll, jemi të forcuar me mbyll diskutimin dhe t'i lëjmë radhën sponsoruesve tonë. Novo Nordiskut. Faleminderit panelistëve. Ju lutem koleg, uluni se kemi prezantimin në Novo Nordiskut. Ju lutem për vëmendje. Edhe njerë kolegë të ndëruar, ju lusë për qetësi dhe vëmendje. Asnjëherë përpara s'kam qëndru këtu përpara jush edhe të mos fol kur gjatë diçka më shty thot hajde lulzim nisja punën. Okej. Të nderuar kolegë, mysafir, dear guests, faleminderit për prezencën tuaj në këtë simpozium. Ne sot do folim për 3 tema shumë të rëndësishme: trajtimi i diabetit tip 2 me insulin bazal, obeziteti, trajtimi interdisiplinar i obezitetit, cili përputhet me temën e këtij kongresi, si dhe angazhimi në Nordiskut për te obezitetit dhe diabetit. Prandaj i ftoj në vendin e panelit të ftuarit mysafirët tonë për këtë Dr. Irfan Ahmeti, Dr. Dario Rahelic dhe Nikoleta Florea nga Rumania.
Okej. Angazhimi i Novo Nordiskut në përmirësimin e rezultateve të pacientëve në diabet si dhe për përmirësimin e adherencës së tyre ndaj terapisë na ka shtyr të marrim shumë hapa për rregullimin e kontrollit të diabetit dhe të njëjtën kohë ta ulim rrezikun nga hipoglikemit, të kemi më pak ndryshshmëri të insulinës dhe me fleksibilitet më të madh të përdorimit. Nga kjo rrodhi një insulin i ri që kemi në Kosovë të regjistruar, domethënë insulina Degludec, dhe për terapinë me insulin bazale në tip 2 diabet do të flasi doktor Irfan Ahmeti, i cili është endokrinolog në klinikën universitare të endokrinologjisë në Shkup. Doktor Irfani është shefi departamentit për urgjencë në endokrin, diabetit dhe çrregullimet metabolike. Njëri është kryetari i Komitetit Nacional për Diabet dhe nënkryetari i Shoqatës Shkencore të Endokrinologëve dhe Diabetologëve të Maqedonisë. Doktor Irfani bën hulumtime në çrregullimin në endokrinologji dhe diabetologji, veçanërisht në fushën e komplikimeve diabetike. Është shoku im dhe doktor Irfan, të lutem. Faleminderit Lulzim. Faleminderit për ftesën dhe kam nderin të marr pjesë në këtë konferencë të madhe të organizuar nga Oda e Mjekëve të Kosovës, Klinika e Endokrinologjisë dhe faleminderit veçmas Novo Nordiskut për këtë angazhim timin. Për terapinë do flasim unë pjesën e parë do flas për terapinë me insulin bazale dhe ashtu siç thavi ti, do fokusohemi te insulina e re bazale, analoge me veprim ultra të gjatë. Ndoshta do duhet bëj një kthes prapa. Ne sot gjithë e dim se është 100 vjetori i zbulimit të insulinave. Para 100 vjet çifti Kroht, August dhe Marie Kroht udhëtuan për Danimark që ta shpëtojnë fëmijën e vogël 8 vjeçar. Dhe pikërisht në dhjetorin e vitit 1922 për herë të parë, domethënë u trajtu fëmia i cili ishte para vdekjes dhe ky trajtim revolucionar filloi me insulinën, atëherë insulin me veprim të shkurt. Më vonë, viteve 50 për herë të parë do të thotë u prodhua pikërisht nga Novo Nordisku, insulina me veprim mesatar, ku u shtuan komponentët të cilët pra ja vazhduan insulinës veprimin, zingu e protamina, pastaj mos e zgjasim që sot do të thotë krahas rolit kryesor që e kishte do të thotë insulina trajtimin e diabetit të tipit 1 dhe më vonë edhe të tipit 2, sot arritëm në prodhimin e insulinave të bashkëkohore, të cilët jo vetëm që ndikojnë në zvogëlimin e glicemisë, do të thotë në rregullimin e glicemisë, hemoglobinës ani C, por ashtu roli i tyre, gjithsesi rëndësia e tyre është që t'japin sa më pak variabilitet glicemik, gjithsesi hipoglicemi, të cilët gjithë e dim nga njëra anë janë të lidhura me rrezikun kardiovaskular, po nga ana tjetër ne gjithë e dim, sidomos unë të kthehem para 20 vjetëve, kur ne kishim probleme të mëdha rreth indikacionit kur propozonin pacientin për insulin dhe ata do të thotë refuzonin nga frika si e glikemive, hipoglicemive, ashtu edhe nga frika e komplikacioneve të tjera të mundshme. Nuk di mu kjo ndërtesa e bibliotekës universitare më asocion llojet e insulinave bazale dhe siç e shihni në këtë katin e parë këtu në kupollet e para mu më asocion një insulin me veprim ultra të gjatë, insulinën Degludec, me një vi e rrafshët e veprimit e profilit glicemik,
Ndërsa pjesa tjetër, do thotë në katin e parë, ku ka një kurbë të thjeshtë kodrinore, më asocion në insulinën analoge glazhin, si dhe maja e treta, e cila e ka kodrën më të theksuar, më asocion në insulinën humane, do thotë me veprim mesatërisht të shkurt. Këto janë deklaratat e mia sa i përket angazhimit tim të soqëm, dhe ajo çka e fillova do thotë tregimin është e ashtu quajtura triada hipoglicemike, dhe cila është lidhja midis variabilitetit të glicemisë, hipoglicemive dhe impaktit të tyre kardiovaskular. Dhe si thamë, efektin e veprimit të insulinës në rregullimin e glicemisë e kemi të pakontestueshëm. Po nga ana tjetër, disa studime vitet 2000 vërtetuan se rregullimi sa më strikt i glicemisë mund të çojë në rrezikshmëri për paraqitje të hipoglicemive, të cilët pastaj ishin të asociuara me vdekshmëri më të madhe kardiovaskulare. Vetëm ti përmendi, do thotë ato ishin studimi Accord, VAT dhe Advanced. Do thotë variabiliteti i glicemive, ku glicemit brenda ditës shkojnë lart poshtë, do thotë një herë mbat sheqerin 4, një herë 8, në esëll pastaj 12, dhe ky variabilitet do thotë është i lidhur me komplikimet mikro dhe makrovaskulare dhe po ashtu me impaktin kardiovaskular. Nga ana tjetër, edhe hipoglicemit, qofshin ato majore, qofshin ato gjatë natës, qofshin ato në cilën do qoftë pjesë të ditës, gjithashtu janë të lidhura me rrezikun kardiovaskular. Prandaj shtrohet nevoja për analizë të rrezikshmërisë nga ana e këtij variabiliteti, dhe studimet e shumta, sidomos devot studimi, ka dëshmuar se sa më i lartë që të jetë variabiliteti, qoftë gjatë ditës, qoftë dita ditës, anglisht është day to day variability, dhe ose qoftë edhe më gjatë, ky variabilitet sa më i lartë që të jetë, aq më tepër është i lidhur me hipoglicemit majore, gjithsesi hipoglicemit e rralla. Po ashtu, do të kemi një në anën e majtë të këtij grafikoni, e shohim se kemi një signifikancë statistikore të bindshme sa i përket asociacionit të variabilitetit të lartë glicemik me rrezikun e hipoglicemive majore. Gjithashtu kemi një asociacion, gjithsesi një lidhshmëri në të statistikore signifikante sa i përket variabilitetit të lartë me ngjarjet majore të padëshiruara kardiovaskulare, ose në literaturë ku gjithkund do ta hasni MACE, Major Adverse Cardiovascular Event, ose gjithashtu 3P MACE, ku 3P nënkupton vdekshmërinë kardiovaskulare, incidentet kardiovaskulare jo fatale, infarktet dhe insultet jo fatale. Si edhe do thotë vdekshmëria nga të gjithë shkaqet, po ashtu do thotë nëse kemi variacion më të lartë, është dëshmuar me studimin devot se kemi do thotë vdekshmëri më të lartë. Cilët janë objektivat e zhvillimit të një insuline bazale ideale, flasim për insulinën me veprim ultra të gjatë, analoge, do thotë objektivat janë kontrolli i glicemisë, thjeshtësia, që nënkupton dozim një herë në ditë dhe të jetë fleksibile, parashikueshmëria e asaj insuline, si dhe rreziku i ultë për hipoglicemi. Nga ana tjetër, të ketë një profil farmakokinetik dhe farmakodinamik, do të thotë profilin e sheshtë të veprimit të tij me variabilitet të ulët, për arsye siç e përmendëm më parë, sa më i ulët variabiliteti, aq më e ulët është rrezikshmëria kardiovaskulare. Të ketë një gjysmë jetë më të madhe se 24 orë, do të thotë ta mbuloj së paku 24 orë insulina veprimin e saj,
që të jetë e fuqishme gjithsesi potente sa i përket efektit të uljes së glikozës në gjak. Dhe në qoftë se i tham të gjithë këto, do të thotë, karakteristika, i përmendëm dhe objektivat të zhvillimit, do të thotë, mund të themi se insulina e cila i plotëson gjithë këto objektiva është insulina degludec, dhe siç e shihni në anën e djathtë të këtij slajdi në grafikonin e djathtë, e cila insulin ka një profil të sheshtë të veprimit të saj në gjak, pa plato, do thotë profil i rrafshët, brenda një periudhe spaku 24 orë, dhe po ashtu me një gjysmë jetë të eliminimit e cila zgjat më shumë se 24 orë, gjithsesi 25 orë, krahasuar me insulinën glazhin 100, e cila do të thotë koha e zgjatjes së cilës është do të thotë 12 orë. Po ashtu është shumë e rëndësishme edhe përqendrimi i insulinës degludec në gjak, i cili siç e shohim edhe tek diabeti tipit 1 edhe te diabeti të 2 arrin për një periudhë prej 2 deri 3 ditë. Është me rëndësi ta dimë këtë për arsye se kur iniciojmë terapinë me insulinën degludec, pacientët duhet ta dinë se brenda 1 deri 2 dite nuk duhet të dëshpërohen ta masin sheqerin në gjak dhe thonë nuk na vepron insulina ose më e keqja me vetë iniciativë të arrisin dozën, po të presin 2 deri 3 ditë që të arrijë insulina degludec atë fazën siç e quajmë në steady state e koncentrimit dhe të përqendrimit të saj, do të thotë të vijës së sheshtë. Variabiliteti, siç e përmendëm, i glicemisë është jashtëzakonisht i rëndësishëm, andaj i është përkushtuar një rëndësi e veçantë, do thotë insulinës degludec, se si është në krahasim me insulinën glazhin 100 veprimi i insulinës degludec sa i përket variabilitetit. Edhe atë është vërtetuar se sidomos variabiliteti ditë për ditë, day to day variability, është shumë më i ulët tek insulina degludec, gjithsesi tresiva, në krahasim me glazhin 100, ku shohim se kemi një variabilitet më të madh në këtë grafikon që 3 ditor ku është bërë analiza, do të thotë ditë për ditë e variabilitetit, ndërsa tek insulina degludec shohim një, do të thotë, vijë të sheshtë të koncentrimit të degludecut, gjithsesi variabilitet shumë më të ulët. Ky slajd analizon rezultatet e studimit Switch Tool, ku krahas, do thotë, analizave sa i përket redukimit të hemoglobinës A1C, është dashur po ashtu të bëhet një analizë e veprimit të këtyre dy insulinave, do thotë insulinës degludec në krahasim me insulinën glazhin 100, në qoftë se është reduktuar në mënyrë signifikante hemoglobina A1C dhe cili ka qenë efekti dytësor sa i përket hipoglicemive dhe siç e shohim, do thotë në mënyrë signifikante rreth 30% kemi pasur më pak hipoglicemi tek grupi që është trajtuar, do thotë, me insulin degludec krahasuar me insulinën glazhin, edhe pse të dy grupet, do thotë, kanë pasur hemoglobin A1C të njëjtë, do thotë në periudhë prej 66 javësh. Ajo që është po ashtu e rëndësishme, do thotë një zvoglim signifikant të theksuar kemi pas edhe tek hipoglicemit majore, të cilët kanë qenë shumë më pak, krahasim me hipoglicemit të cilët kanë qenë më të shpeshta tek insulina glazhina dhe hipoglicemia simptomatike e natës gjithsesi nokturne, e cila ka qenë për 42% më e vogël tek grupi me degludec krahasim me insulinën glazhin.
Fleksibilitetin e përmendëm është shumë e rëndësishme për arsye se shpeshherë në praktikën e përgjithshme hasemi me grupet pacientave të cilët do thotë duhet atyre të adaptohemi sa i përket trajtimit me insulinë. Do thotë qasja holistike nënkupton jo vetëm pacientit ja përshkruajmë terapinë gjithsesi insulinën, po t'i adaptohemi nevojave të pacientit gjithsesi për përkushtimeve të tij sa i përket aktiviteteve të përditshme dhe pikërisht për këtë është bërë analizë se në qoftë se degludec, gjithsesi Tresiba merret me një regjim fleksibil, a ka ndonjë ndikim sa i përket hemoglobinës ANC dhe aty është vërtetuar se do thotë si me dozë fleksibile një herë në ditë, ashtu edhe me dozë fikse në krahasim me glargin 100 do thotë vlerat e hemoglobinës ANC kanë qenë komparative. Por hipoglicemia e konfirmuar gjatë natës ka qenë për 23% më e ulët tek pacientët që janë trajtuar me degludec me dozë fleksibile në krahasim me glargin 100. Do thotë për herë duhet të merret parasysh trajtimi ke pacientët të cilët kanë vështirë të injektojnë insulinën gjithmonë në të njëjtën kohë për çdo ditë, gjithsesi pacienta grupe të veçantë të cilët udhtojnë shpesh për shkak të punës së tyre, kanë bioritëm të ndryshëm, kanë punë e cila pak a shumë paraqet një rrezik në qoftë se bie sheqeri në gjak, krijohet një hipoglicemi, siç janë punëtorët fizik të cilët punojnë në lartësi e kështu me radhë. Prandaj shumë e rëndësishme do thotë kjo karakteristikë e insulinës degludec që mund të jepet në mënyrë fleksibile, t'i adaptohet pacientit që në raste të tilla edhe të kemi parasysh. Si filloi analiza sa i përket sigurisë kardiovaskulare të insulinës degludec me ato studime që i përmenda pak më herët nga viti 2008 FDA, gjithsesi nga 2012 EMA e Europës dhanë urdhër që çdo bar i cili do të prodhohet në të ardhmen për trajtimin e diabetit, gjithsesi duhet të bëhet analiza rreth jo inferioritetit kardiovaskular, së paku gjithsesi superioritetit kardiovaskular. Për herë të parë, domethënë u bë një analizë komparative rreth dy insulinave, glargin 100 me insulinën degludec. Dhe në anën e majtë të slajdit e shohim se insulina degludec ishte jo inferiore sa i përket do thotë rrezikut kardiovaskular që u dëshmuar në studimin Divot. Po ajo që ka shumë më e rëndësishme, do thotë rezultatet dytësore që kanë dalë këtu, hipoglicemit e rënda kanë qenë për 40% më të ulta tek grupi që janë trajtuar me insulinë degludec krahasuar me insulinë glargin, gjithsesi hipoglicemit majore që paraqiten gjatë natës kanë qenë për 54% më të ulta tek grupi me degludec krahasuar me grupin në insulinë glargin. Dhe kur kemi vendosur të iniciojmë një terapi me insulinë degludec, atëherë këshilla të shkurta sa i përket mënyrës së trajtimit, do thotë në qoftë se fillojmë e iniciojmë te një pacient që përpara s'ka marrë insulinë, do thotë insulinë naiv, atëherë zakonisht fillohet me një dozë prej 10 njësi në ditë insulinë degludec, dhe në qoftë se do thotë pacienti merr insulinë degludec dhe ati i shtohet tek ne e përdorim nuk di këtë ju një GLP-1 agonist, atëherë duhet të merret parasysh të zvogëlohet doza për 20%. Në qoftë se ka pasur GLP-1 agonist dhe iniciohet terapia me insulinë degludec, atëherë do thotë nuk fillohet me 10 njësi po ashtu. Sa i përket kalimit nga një insulinë tjetër, do thotë në insulinë degludec, në qoftë se kemi insulinë bazal një herë në ditë, atëherë do thotë kalimi, gjithsesi switchi është në raport 1:1, nëse ka pas 10 njësi, vazhdohet me 10 njësi degludec. Në qoftë se insulina bazale ka qenë pjesë e terapisë të ashtu quajtur bazal bolus, atëherë vetëm pjesa bazale do thotë po ashtu zëvendësohet me njëjtin raport 1:1,
dhe në qoftë se pacienti ka marrë 2 herë në ditë insulinë bazale, zakonisht insulinë humane, e cila nuk i mbulon 24 orë, atëherë zvoglohet për 20% doza e insulinës degludec. Rëndësia e trajtimit gjithsesi do të thotë kur e fillojmë inicimin, pastaj e bëjmë titrimin dhe optimizimin e terapisë me qëllim që të arrijmë jo vetëm vlera optimale të glicemisë dhe hemoglobinës ANC, por do të thotë në mënyrë afatgjate të parandalojmë komplikacionet. E dim se 4.4 deri 7.2 janë do të thotë objektivat e glicemisë në esëll dhe gjithmonë do të thotë doza e insulinës bazale do të thotë titrohet sipas vlerave të insulinës së glicemisë në esëll, edhe atë gjatë 2 matjeve mesatare brenda një jave dhe gjithsesi objektiva është individuale. Dhe do të thotë titrimi është shumë i thjeshtë. Në qoftë se vlerat janë mbi 7.2, atëherë pacientit i arrisim dozën për 2 njësi, edhe atë matjet do të thotë mesatare 2 të fundit brenda një jave, gjithsesi ngelin të njëjta nëse është brenda objektivave 4.4 deri 7.2, ndërsa nëse kemi vlera më të vogla, atëherë do të thotë e zvoglojmë dozën e insulinës për 2 njësi. Titrimit e pacientët me diabet tip 1 duhet të bëhet do të thotë sipas rasteve individuale dhe në bashkëpunim me personelin mjekësor. Gjithsesi edhe te pacientët që kanë rreziqe kardiovaskulare, kanë smundje kronike të veshkëve, smundje kardiovaskulare kronike, grupe të veçanta që kanë demencë, gjithashtu edhe aty duhet kemi kujdes, do të thotë titrimi do të jetë individual. Dhe cilët do të ishin përmbledhjet pyetje të insulinës degludec sa i përket glicemisë gjithsesi hemoglobinës ANC, themi se ka efikasitet në reduktimin e hemoglobinës ANC, sa i përket hipoglikemive, do të thotë insulina degludec tregon reduktime të konsiderueshme në normat e hipoglicemive simptomatike të përgjithshme, hipoglicemive majore të natës, si dhe do të thotë hipoglicemive simptomatike të rënda, si të pacientët të tipit 1, ashtu edhe të pacientët të tipit 2, krahasuar me insulinën glazhin 100, ku hipoglicemit ishin më të theksuara dhe gjithsesi do të thotë insulina degludec konfirmon siguri kardiovaskulare në pacientët me rrezik të lartë të smundjeve kardiovaskulare dhe tregoi jo inferioritet sa i përket glazhinës dhe përfitimet klinike pyetje të insulinës degludec do të ishin do të thotë të ndara në 3 hapa: thjeshtësia, lehtësia, siguria. Thjeshtësia në dozimin e një here në ditë, fillimin dhe titrimin e thjeshtë ashtu si e sqaruam, lehtësia do të thotë kemi një dozim fleksibil, profil efektiv dhe i parashikueshëm në uljen e glukozës, i disponueshëm në stilolaps flex touch dhe reagim minimal në vendin e injektimit, sa i përket sigurisë do të thotë reduktime të hipoglicemive përgjatë provave të fazës 3, s'ka profil të rritë ngjarjeve anësore, nuk ka rritje të rrezikut të rezultateve negative kardiovaskulare kundrejt glazhinës 100, si dhe ajo që gjithashtu duhet të përmendim, do të thotë ka indikacion edhe në trajtimin e fëmijëve, do të thotë indikacion pediatrik që nga mosha 1 vjeçare, do të thotë është i sigurt trajtimi me insulinën degludec. Faleminderit. Doktor Ishvan, faleminderit për këtë prezantim shumë të shkëlqyer. Okej. Ju të nderuar mjek, keni tash në duar një armë shumë të rëndësishme, e cila është shumë fleksibile dhe trajton gliceminë të pacientëve duke mos paraqit hipoglicemi. Tash do shkojmë ke tema e dytë.
Obeziteti, smundje që ka nevojë për trajtim multidisiplinar, smundje që shpeshherë nuk është e pranuar nga mjekët dhe nga asociacione tjera profesionale dhe nuk shihet si smundje. Dhe për këtë arsye e kemi ftuar profesor Dario Rahelic, i cili është endokrinolog dhe drejtor i klinikës universitare Vukverkovas për diabet, endokrinologji dhe smundje metabolike, Spitali Universitar Merkur Zagreb. Ai është njëherët edhe presidenti i shoqatës kroate për diabet dhe çrregullime metabolike. Dr. Dario është profesor i Fakultetit Mjekësisë në Universitetin Katolik të Kroacisë në Zagreb dhe Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin Josip Juraj Strossmayer në Osijek. Është autor i disa kapitujve në disa libra në Kroaci dhe ndërkombëtarisht. Ai njihet si folës i mirë dhe është i ftuar në shumë konferenca. Unë nuk e harroj asnjëherë herën e parë kur e kam njoftuar para disa vite Dr. Rahelic, entuziasmin dhe pasionin. Dr. Rahelic, I'm just telling to the audience the first time we met many years ago, and I still remember your enthusiasm and your passion in fighting diabetes. So please welcome in stage. Thank you very much, Dr. Louis, for a kind introduction. Dear ladies and gentlemen, Mir Dita. Hopefully I did appropriate Mir Dita. So I'll try to do my best to make as short and as possible the presentation regarding interdisciplinary approach in obesity management. These are my disclosures. So the term beauty and the term obesity completely change our attitude to the term of beauty from the past till nowadays. But when we talk about obesity, the definition and classification of obesity is over there. You can see that usually we are using BMI as a criteria for obesity and overweight. Overweight is not an appropriate term because overweight is everything what is overweight, which is more than normal weight. So the new term is pre-obesity, and ITM BMI between 25 and 30 means pre-obesity, and about 30 we call that obesity of class 1, class 2, and class 3. On the other term, worldwide we have approximately 40% of people who are overweight or obese, and in Europe we have 52%, almost 53% of people who are overweight and or obese, and 16% are obese. Unfortunately, the Croatia is has the number one. Croatia is a winner in overweight and obese people. Probably you wouldn't believe that because we are Mediterranean country, or we like to call ourselves Mediterranean country, but you can see 65% of people in Croatia are overweight or obese, and 23% of people are obese in Croatia. And we know that obesity is the result of interaction between the modern environment and also biology. And it's not just genetics. It's much more than just genetics and social factors, hedonistic approach, epigenetics, homeostatics, and environment factors, and of course, cognitive factors as well. But unfortunately, obesity is not just common disease. Obesity is associated with many complications, and you can see it here. Unfortunately, we don't have time to go into details, but all complications can be divided to metabolic, also to mechanical and mental disorders. And we know that majority of people will develop prediabetes and diabetes, will have hypertension, will have myocardial infarction or cardiovascular disease. And you can see it here. Obesity is a serious disease. It's not just the aesthetic problem if you are obese,
or if you will be able to take your jacket, but this is a serious chronic disease. And you can see it here, the life expectancy decreases with BMI. As BMI increases, life expectancy decreases. And you can see it here, if somebody has BMI between 35 and 40%, kilogram per meter, square meter, the life expectancy and chance of reaching age 70 years will be 60%. And for people who are even more obese, with BMI 40 to 50, their chance to reach age 70 years is 50%. And you can see it here, each 5 kilograms per square meter will, the higher BMI is associated with approximately 30% higher all-cause mortality rate. And we know that obesity is the second biggest killer immediately after cardiovascular disease. And we know that excess weight promotes cardiovascular disease throughout multiple mechanisms, not just blood pressure, but also blood glucose, insulin resistance, lipid profile or blood lipids, inflammation, atherosclerosis, thrombosis, and that can lead to myocardial infarction, stroke, and also peripheral artery disease. And you can see it here, progressive weight loss has dose-dependent and tissue-dependent biological effects. And you can see it, if somebody will lose 16% of his or her weight, they will increase liver insulin sensitivity, liver triglycerides will lower, beta cell function will be better, muscle insulin sensitivity will be better, inflammation markers will be lower, and today we know obesity is a serious disease, and with weight loss, we can improve cardiovascular mortality. You can see it here. The guidelines describe obesity treatment pathway as 3-tier treatment pathway: diet and exercise, pharmacotherapy, and surgery. And we are all aware that for people who have BMI more than 40 kilograms per square meter, bariatric surgery can be a solution. But even for people with 35 plus BMI, with comorbidities, with adiposity-related complications, bariatric surgery is for them. And even for people with BMI about 30, with optimal medical and behavior management has been insufficient, pharmacotherapy, but also bariatric surgery could be the solution. When we talk about pharmacotherapy, here are the list of pharmacotherapy options which are available all over the Europe or the world. And right now, some of them are not yet approved in Kosovo. You all are aware of Orlistat, also naltrexone, which is called Misimba, the trade name is Misimba. Also liraglutide, 3.0 milligrams, trade name Saxenda. And in USA, semaglutide, 2.4, trade name Wegovy. But it's not available in Europe still, and it's not approved in Kosovo yet. Maintenance of weight loss is always difficult and always challenging. And you can see it here. People, after they will lose their weight, they will have weight gain very soon. That's the problem, because physiological responses to weight loss favor weight regain. That's the reason why we have to think about obesity, because results from the ACTION-IO study, you can see it here, the majority of people remains underdiagnosed and undertreated. Only 36% are diagnosed, and approximately 20% of them are have been treated from obesity. So I tried to make long story short, but nowadays we know that obesity is a common diagnosis. And we know the different specialists are involved. It's not just endocrinologists, cardiologists, nephrologists, ophthalmologists, gastroenterologists, surgeons, and
we need to have multidisciplinary approach because we have to try to help people with, who are overweight or obese, because they will suffer from not just from cardiovascular disease, they will suffer from mechanical, mental disorders, and also many different metabolic disorders. And that's the reason why we have to manage obesity. But if we would like to manage obesity in everyday clinical practice, the most important thing is to educate people who are overweight or obese. We have to emphasize that obesity is a chronic disease, is a serious disease, but nowadays we do have options, therapeutic options for them. But therapeutic options, it means diet, physical activity, pharmacological treatment, and we do have experience in Croatia with liraglutide 3.0 or Saxenda, and it's very efficacious drug for pharmacotherapy of obesity. In USA, they do have Wegovy. We are still expecting EMA to confirm Wegovy and to be registered in Europe. But the most important thing in treatment of obesity is education. Like George always said, helping others is good, but teaching them to help themselves, it's even better. Thank you very much. Dr. Rajlić, thank you very much for this very nice presentation. I was wondering if you can succeed to pack this in 15 minutes. You did it, and you know, after this, as a summary of this, we should eat less, move more, and take pharmacotherapy to treat our obesity. I used to be, as you know, very obese, so thank you for letting me know to continue that if I want to live more than 70 years. Okay, thank you very much. Thank you. I tried to make it short. My presentation, to be honest, was pretty much longer than I presented right now, but unfortunately we didn't have time enough, so I tried to make it short. But you are right. The most important thing to find a solution, non-pharmacological or pharmacological, the most important thing is to educate people and also to find a solution how to lose their weight, because obesity is a serious disease, as I said. Thank you. Okay, thank you. Të nderuar kolegë, të nderuar mysafir, në Nordisku shkon pak më tepër se obeziteti dhe diabeti, dhe prezentimi I radhës në të vërtet të t'u japi një pasqyrë se çfarë mund të pritni ju prej nesh në vitet në vijim, dhe për këtë prezentim kemi pas nderin të na vizitoj Nikoleta nga Romania, përndryshe është menaxher klinik dhe mjekësor në Novo Nordisk për regionin ton. Nikoleta, thank you very much for having you here. Okay, and unfortunately we didn't have any time to see. It is a beautiful country. Okay, probably we're going to have some time tomorrow just to take part of the environment, and the stage is yours. Thank you so much. So I should start by saying good morning, but it's already afternoon, so I'll try to be short. Thank you so much for having me here. It's a great honor to be here, especially because I had like let's say a pure self-motivational reason to be glad and to share with you some advancement for the future and to bring to you a little bit of future research and Novo Nordisk's commitment beyond what you already saw in diabetes and obesity. So as you maybe understood, I am a clinical and medical manager, which is some kind of hybrid role. We are used to with this terminology after COVID-19 times. So I'm trying to support all the clinical trial operational colleagues which are currently working to bring more data
and more future solution for our patient, even beyond the current indication. And I'm also trying to get all the relevant insights, medical insights and knowledge from experts like you in order to advance the future reliable launching, if you want, field, and somehow make the future product much more available for you. So as you already know, we have some advanced research and established, let's say, leadership or heritage or legacy in diabetes. We made great step in obesity. You know this from the previous presentation mentioned GLP-1 receptor agonist, liraglutide and semaglutide being already captured in the recent guidelines and treating already patients with obesity. But what's beyond this indication? Well, I would say that millions of people which are still currently exposed to complication, still living with a serious chronic condition and having not much available solution, like patient with kidney impairment, patient with NASH, patient with brain disorders like Parkinson and Alzheimer's disease, and people dying by cardiovascular complication. And as a company, we somehow try to explore what we learned until now, what we had as a great data, as a great promise for this kind of patient, and try to shift a bit the culture from treatment approach to maybe preventive medicine culture. Why? Because we are living in time in which we need to understand more and maybe to convince even more our authorities that we need to prevent instead of treat those patients, and this means cost efficacy approach. You already noticed that we have more than 100 years of legacy in insulin treatment. We are very proud to already have available even here the new generation analogs, which is currently offering to our patient not only glycemic control, but also is lowering the risk for future complications like cardiovascular major events. And we are committed even for future steps, like bringing once weekly insulin, shaping glucose-sensitive insulin, oral insulin, and even beta cell replacement therapy. What about the GLP-1 receptor agonist? Just to once again point oral once weekly semaglutide, and also something which is very new and a huge innovation for Novo Nordisk. We are the first company having an oral peptide, which is oral form of semaglutide, currently available in some of our countries. But where is coming this legacy? For a very great database and great data, well-established efficacy and safety profile in diabetes with once weekly semaglutide. As you can see in here, we have a broad range of patients in monotherapy, in early stage, in advanced stage, with other treatment already included, or having other needs beyond the glycemic control, like providing cardiovascular benefits or treating like special condition. So we may say that semaglutide already confirmed to have a multifactorial approach. And this is why he's a great candidate to promise a lot for our patient in various other therapeutic conditions, like NASH, for example, and also to bring more data in terms of reducing cardiovascular complication. So this is why my current role is to help our colleagues to bring to you more confirmatory data in terms of semaglutide and other also drugs which we have in our plan for future development in order to treat patients with NASH, with Alzheimer's disease and cardiovascular disease. And as I mentioned, in this regard, semaglutide is having a great profile. He's answering to mainly the most important aspect to treat those patients. He can reduce the metabolic impairment. He have great data in order to approach in a smaller and secondary effect, reducing and or preventing further fibrosis. This is what we are currently exploring. We have some ongoing trials in which we are trying to document semaglutide, a new indication for NASH patients. So putting all together the potential benefits of semaglutide and comorbidities related to the NASH disease, we may say that
semaglutide could be the future potential treatment to help NASH people. What about brain disorders? In here we have many data. Some of them coming for Alzheimer's disease related trials, other coming already for type 2 diabetes and obesity trials, but all of them saying that GLP-1 receptor agonists have a great potential to prove that by reducing neuroinflammation could help the people living with Alzheimer's disease and Parkinson's disease. And in here you may see a summary of all together data from randomized clinical trial for preclinical data with animal models and including real world evidences data. And about cardiovascular disease, once again, if we are summing up all the benefits which semaglutide proves to have, like improving glucose metabolism, reducing body weight, reducing the major cardiovascular events by reducing inflammation, by improving lipid profile, improving blood pressure, and including anti-atherosclerotic effects. This is why we are currently engaged semaglutide in other ongoing trials, which are targeting people with type 2 diabetes, with obesity, or even with heart failure, in order to bring additional data for this special population, only to show that we can aim for more, including in already, let's say, shaped disease like diabetes and obesity, we can aim for more than the previous target point. So this is why we can say that semaglutide is more than he initially proved to be. We have lots of ongoing trials covering different landscape disease and somehow enabling us to say that semaglutide could be perceived like a disease-modifying treatment. And this is how we are promised and committed to bring more in front of you with new data. And of course, I would say that this meeting is the great opportunity to advance a bit of future advanced research, because only by having a holistic approach, only by working together, we can bring more benefits for all our patients. Thank you. Nicoletta, thank you very much. I know you are in the department in our Northeast with undiscovered area, and I as long as, I mean, while I was listening to you, I thought those, movies going to Africa to search and to find something, and probably next time in Kosovo, we'll invite you to inform us what news. So, okay, I wish you very big success in this respect. Thank you. Të nderuar kolegë, të kisha dash në qoftë se ka dikush të parashtrojë ndonjë pyetje. Unë kam bërë pyetjet e mia këtu, mos i lojmë pa pyetje, por ordoni doktori. Përshëndetje, jam doktor Hasan Rama, në mjek familjar. Po më intereson për profesorin që shpjegoj për obezin, profesor Raulic. Mikrobiomi, kohët e fundit ka disa progrese, po më intereson ndonjë punim që jeni përafërt për rolin e mikrobiomit në obezitet, edhe për Florianën. Po më intereson, e di në Nordisk e prodhon Ozempikun, ka përfshirje të përdorimit, këtu tek ne e marrin edhe vullnetar njerëzit vetë, ja kanë lexuar në internet e marrin, po më intereson korelacioni e Ozempikut me tirzepatiden. Thank you very much for your question.
Well, there is no doubt that the microbiome is one of the most important things in the term of pathophysiological mechanisms of diabetes and obesity as well. And we know that overweight and obese people, they have completely changed microbiome, and we usually call that dysbiosis. So dysbiosis in overweight or obese people will lead to chronic inflammation and also translocation of bacteria, and the permeability, gut permeability will increase in dysbiosis. So and people who are overweight and obese, they do have chronic inflammation, low chronic inflammation in their gut. So this is one of the possible explanations for obesity. And right now we know that there are many clinical trials with even with fecal transplantation and also microbiome transplantation from lean people to overweight and obese people, and those trials showed excellent results. So right now there are also fecal and also microbiome bank all over the world. So probably the microbiome will be one of the way for treatment of obesity as well. And that's the reason why we usually advise our people with obesity to increase also the fiber intake, because fiber as prebiotic are important for microbiome, and also probiotics usage in overweight or obese people can be beneficial. Okay, and if I understood properly the question, sorry, it was related to some development which is similar with tirzepatide. I understood quite well, yeah. So yes, tirzepatide is coming and is bringing new, let's say, steps in terms of development when we are discussing about GLP and GIP combination. Of course, that Novo Nordisk is having this in mind, and we are. This is not my area of expertise, I should mention, but working previously in diabetes and knowing somehow semaglutide by heart, we have ongoing research in which including some co-agonist combination and also amylin. So yes, we are in a good track and we are foreseeing a great future in this regard too. Do një pyetje tjetër? Zoja që doktoresha. Edhe tek ne kemi pacientë që përdorin Ozempic, edhe disa nuk kanë efekt, me thonë Ozempicu, edhe pse është rritur doza nga 0.5 ka shku në 1, prapë se prapë nuk ka pas efekt, përkundrazi disa pacientë janë ankuar se kanë takikardi, edhe nuk e dim sakt a është vetëm përdorimi 6 mujor apo duhet të vazhdohet nëse nuk ka rezultate, nuk ka efekt. Për të dytë vlen, edhe për Florianën edhe për doktorin nga Kroacia. Okay, I can just assume from my perspective, I'm not an ACPs, I'm not seeing the patient, but if I understood properly, you are having patient treated on up to 0.5. I understood why. And 1 milligrams without any expected, let's say, outcome. This is the question. I understood. We dealt with the patient which were obesities, but not diabetics. They are pre-diabetics. Okay. So it's more for you, I would say. So it's a pre-diabetes obese patient treated with 1 milligrams of semaglutide, right? Understood well. So you do not reach yet the expected effect. So this is normal because in obesity, we are talking about 2.4 milligrams and not all patients should be seen the same. We are treating patient and we are not, approaching diseases. And I would let further on Professor Ahelis to comment on that. But what we noticed from our research, let's say, field, that
we have patients which later on, once the dose is rising up according to recommendation, they start to respond better. Yeah, so this is coming from my knowledge as Novo Nordisk representative, but I would love the expert to comment also. Thank you very much. Yes, the appropriate dose for diabetes in this moment is initial dose is 0.25, 0.5, and 1 milligrams once weekly. And the results are amazing, really. In the majority of people with diabetes, we do have results. Unfortunately, a small percentage will not result with weight loss or will not result in HbA1c reduction. It's very small amount of people who will not respond. And we have to be aware there is no drug which will have 100% of the success in the, because we do have some non-responders. From my personal experience, I do have excellent effect on both, on HbA1c reduction and weight reduction as well in people with diabetes with 1 milligrams, even with 0.5. But on the other hand, there is a small percentage of people who will have beneficial effect on HbA1c reduction, but not on weight loss. From that perspective, you asked about pre-diabetes, and it's off-label in Europe because the semaglutide in the dosage, as I already mentioned in obesity lecture 2.4, and trade name is Wegovy, is registered and approved by FDA in USA, and it's very efficacious for obesity. Even from the perspective of pre-diabetes, they are using Wegovy or semaglutide 2.4. In Europe and even in our countries, there is off-label usage of semaglutide 0.1 milligram, but unfortunately, as a physicians, we cannot prescribe it like that because something what is not what is off-label, it's you are on the risk because we always have to follow the SPC. But I am quite sure that the semaglutide 2.4 will be registered and approved by EMA very soon, probably this year. That's my information, and we will have it available. Till then, we have to stay on a track with SPC, and in Croatia we are using Saxenda, is liraglutide 3.0 milligram for obesity, and some people they do use off-label Ozempic 0.1, but from that perspective you have to be aware that some of them will not have effect with just 1.0 milligram once weekly. Thank you, Nicoleta. Thank you, Dario. I just want to stress out, just to confirm, desha vetëm ta konfirmoj se Ozempiku në Kosovë është I regjistruar për trajtimin e diabetit tip 2. Do të thonë ta kemi parasyshat, doza 1.0 është për trajtimin e diabetit te pacientët me tip 2 diabet. Do të thonë nuk është I regjistruar për trajtimin e obesitetit. Janë qera doza të semaglutidit të cilat nuk janë të regjistruar në Kosovë dhe këta ne në farmakoindustri e quajmë si off-label use, përdorim jashtë rekomandimeve të regjistrimit. Prandaj, unë nuk do t'u inkurajoj të përdorni barna të cilat nuk janë në line me regjistrimin oficial. Pra, 0.25, 0.5 dhe 1 miligram Ozempic në Kosovë është I regjistruar për trajtimin e diabetit tip 2. Të gjitha efektet, benefitet e Ozempicut në këtë terapi dalin për shkak të formulës molekulës së tij, por regjistrimi I tyre I këtij produkti është për diabet. Okay? Ka do një pyetje tjetër? Unë besoj se kolegja ja plotësum dëshirën, e mori përgjigjen e vërtetë. Okej. Për fat të keq, ja, prandaj është diabeti kaq I rëndë. Nuk mundet s'kemi ende s'ka dalë jo formula magjike që me një bar mund të trajtohet më njëherë diabeti. Prandaj shkojmë ke ajo që thamë se duhet trajtimi multidisiplinar dhe holistik I pacientëve, jo vetëm
trajtimit kundrejt rregullimit të glikemisë, por trajtimi I të gjithë kushteve rreth e përqarjes dhe gjithë komplikacioneve të diabetit. Okej? Doktor, faleminderit, po për shkak kohës, kish me përmbyll nëse ka mundësi. Ju falenderoj Novo Nordiskun për këtë prezantim, 3 prezantime të shkëlqyera. Thank you, all of them. Faleminderit dhe tash është pauza kafës, 10 minuta. Medical nutrition therapy and education for people with diabetes. Professor Milenkovic, thank you. Dear colleague and friends, I know that the coffee is very good, but actually we have to proceed with the Congress. So, should I? Sure. So at the beginning, I would like to express my gratitude to Dr. Merit and also the organizing committee for inviting me here today for this very important Congress. And today I will speak about my favorite subject, about the non-pharmacological measures for treatment of type 2 diabetes, actually about the education of medical nutrition treatment as a cornerstone of medical treatment of type 2 diabetes. Të gjithë pjesëmarrësit I lutem që të ulen vendet e tyre. Të gjithë pjesëmarrësit të ulen vendet e tyre për arsye se sesioni I dytë I ka filluar punimet. Despite that we know that the non-pharmacological measures are very important in the treatment of type 2 diabetes, we very often forgot or neglect these measures. And that's why, despite the very modern treatment in type 2 diabetes and also advanced technology, our patients, not just in our regions, but worldwide, maybe half of the patients with diabetes are not on the target values regarding the glycemic control, but also control of their lipids and blood pressure. That's why I think that the medical nutrition treatment and non-pharmacological treatment of diabetes are quite neglected. We are very often started with treatment without educating the patients of this very important or cornerstone of treatment of diabetes. At the beginning, I'm showing this data from one global, regional, and national comparative risk assessment that was undertaken in 188 countries worldwide. And this was a risk assessment of 79 behavioral, environmental, occupational, and metabolic risk clusters or cluster of risk for people. And it was determined that the unhealthy diet is one of the most important contributors
to the global burden of diabetes worldwide, of many other diseases, but mainly of diabetes, hypertension, cardiovascular diseases, and many others. So that's why it is very important to stress what is the goals or what is the main goal of the medical nutrition therapy. So this is a goal to learn our patients or to educate them what is to promote and to support the healthful eating patterns. So this means that is to emphasize the importance of variety of nutrition-dense food in an appropriate portion size. And this is quite important for patients with diabetes to improve their metabolic control or hemoglobin A1C, to achieve and maintain the body weight, and also to prevent or delay the complication of diabetes. It is also very important to stress that the nutrition must be, or advices for medical nutrition must be individualized, and it depends on the individual culture and health literacy of our patient. Also, it's very important to provide for our patient the pleasure of eating, because otherwise they will not follow advices for nutrition. And of course, to enable patients with some practical tools how they can follow this instruction for medical nutrition treatment. So the first question that we must answer is the medical nutrition treatment effective, and how it can improve the metabolic control of our patients with diabetes? So there is a lot of trials that are support our claim that the medical nutrition treatment can reduce the level of hemoglobin A1C up to 2% in patients with type 2, but also with type 1 diabetes. And this actually is similar to majority of drugs that we are using for treatment of diabetes. So medical nutrition treatment can do even better than some drugs that we are giving to our patients with diabetes. In 2019, there was a new recommendations for medical nutrition treatments, because nothing was changed in 2013. And what are these changes? I will tell you in this couple of next slides. First, that finally the low carb diet is recognized as a safe diet for patients with diabetes, and it is emphasized on weight loss, which is the most important in patients with overweight and in obesity of diabetes. But also, for the first time, the recommendations are not just for patients with diabetes, but also for those with pre-diabetes, because that population with pre-diabetes are the population at risk. And from those patients, in the next couple of years, majority of them will go to the next stage of overt type 2 diabetes. And that's why the medical nutrition treatment is very important, not just for patients with diabetes, but also for those with pre-diabetes. So that's why the recommendations are that the nutrition can help not just to improve metabolic control, but also to help patients to reduce their body weight at least 5% of initial body weight, and better 15% or more for the best metabolic outcomes. And in pre-diabetes, the goal for the patients is to lose at least 7 to 10% of their initial body weight, and that can contribute to postpone or delay of onset of overt type 2 diabetes, and that's why it will improve the prognosis of patients with pre-diabetes. So nutrition treatment and education for lifestyle changes, it is proven by now that it can reduce the relative risk for developing
type 2 diabetes in patients with prediabetes. We know that from the beginning of this century, 2002 was the prevention study that was done in Finland, and the prevention study was performed in patients with prediabetes with impaired glucose tolerance, and it was shown that in these patients, education for lifestyle changes, medical nutrition treatment, and physical activity can decrease the relative risk for developing diabetes up to 58%. So this study was actually performed in many other countries, and you can see at this slide. So in USA, in Netherlands, in UK, in China, in India, and you can see that everywhere worldwide, it was shown that the lifestyle changes, the first medical nutrition approach to treatment of these patients with prediabetes can reduce the relative risk for developing type 2 diabetes more than drugs. For instance, metformin can reduce this risk just for 33%, but the lifestyle changes can reduce it for 58% in majority of these trials. So that's why is this nutrition therapy for adults with diabetes and prediabetes, the consensus report. This is a change of our approach, how we are advising patients with diabetes what kind of nutrition they should prefer. So regarding the macronutrients, it's the main change, that there is no advices for no ideal percentage of macronutrients, but rather we are speaking about the dietary patterns or dietary habits, or what is the most important to be involved in diet of patients. And we are not so many strict about the percentage of carbs, proteins, and fats like it was in the previous years. So people with diabetes and those who are at risk for diabetes, they're encouraged to consume the so-called healthy food, to increase fiber intake, to increase vegetable pulses, fruits, and the whole grain food instead of processed meat, sugary food. And this is the way how they can regulate their diabetes, but also body weight. So this is the most frequent distribution of macronutrients. So the percentage of total energy, we are mostly from carbs, less from proteins and fat, but this is not a percentage that we can recommend to all patients with diabetes. Now we want to individualize not just treatment, but also the dietary advices to patients regarding in taking into consideration the habits and the culture of the patient. So this is the evidence base, how we can suggest to our patient what is the healthy food and what should be the majority of food that they should take during the day, and that is beneficial for their especially cardiometabolic health. And as you can see, to the upper part of the arrow, this is the fruits, nuts, fish, vegetables, and so on. And at the red part of the arrow, we can see the food which is not beneficial for their health, and even that food they can make a predisposition for cardiovascular events, especially trans fatty acid, saturated acid, processed meat, and sugary drinks. So as I told you, we are recommending to our patients different eating patterns.
And this is the key recommendations are that we are emphasizing that the main food should be non-starchy vegetables, to minimize added sugars and refined grains, and to choose whole foods over highly processed food. Also to reduce overall carbohydrate intake, especially for those who cannot regulate their diabetes. So for people with unstable diabetes, low carb diet and the very low carb diet is a diet that are giving the best results, not just for improving diabetes, but also body weight. Regarding type 1 diabetes, there is the special recommendation for some dietary patterns, but for type 1 diabetes, the most important is to educate our patients how to calculate the carbohydrate intake and how to adjust their bolus insulin to those carbohydrates that they are taking with regular meals. So here you can see that review of different eating patterns that are recommended for patients with diabetes, and I will focus just on a couple of them, which are the most beneficial dietary patterns for people with diabetes, with type 2 diabetes. Like one of the best is the Mediterranean diet, which is proved that is good for reducing the hemoglobin A1C, also for reducing body weight and cardiovascular risk of patients with diabetes. There is many others: vegetarian, low fat, low carb, very low carb diet, also DASH diet, which is good for people with diabetes and hypertension, and many others type of diets. I would like to stress the effect of Mediterranean style of eating, because it is the type of diet that was actually the type of eating in the region of Mediterranean Sea. Now it is changed, but it is still a type of diet that has the strongest evidence that can improve not just glucose control, but also cardiovascular risk in patients with diabetes. And this is a style of healthy eating. So to show you what is the evidence of benefits of Mediterranean diet, I will show you this trial, Predimed trial, which was a multi-center and placebo-controlled randomized trial that was include people with and without diabetes, and they were split into the three groups. The first group that was on Mediterranean diet supplemented with extra virgin olive. The second Mediterranean diet with mixed nuts, and the third was on low-fat diet as a control group. These patients was followed up to 7 years, and it was very clearly showed that those patients that was on Mediterranean diet, they have significantly reduced risk for cardiovascular events in comparison with those on a low-fat diet, and they had a lot of more cardiovascular events after 7 years of follow-up. Or if we express this with numbers, this study shows that the Mediterranean diet can reduce the relative risk of cardiovascular events for 30% reduction, and also can reduce the relative risk for developing type 2 diabetes for 52%. And if we compare this reduction with the drugs that we are giving to our patients for these two conditions, we can see that if we give statins to our patients, and we are giving that as a regular treatment, we can reduce their risk for developing cardiovascular events for 27%, which is less than Mediterranean diet can do. And also with metformin,
we can reduce the relative risk of type 2 diabetes for 30%, and Mediterranean diet can do much better. It can reduce that risk for 52%. So this is very clear evidence that the education for healthy diet can reduce risk for patients for type 2 diabetes and cardiovascular risk much more than drugs can do. Also, Mediterranean diet is not just for beneficial for this risk, but it is many other benefits, like it can reduce the blood pressure, it can modestly reduce the lipid profile, weight, as I said, and also can reduce the risk for Alzheimer's disease and risk for some types of cancer. So this is now maybe you remember what was the recommendation for nutrition, that pyramid of nutrition. So now this pyramid is changed with this plate of healthy nutrition. And we can see that the half of the plate is for whole grains and healthy proteins intake. And the half of it, the biggest part for vegetables and the smaller part for fruits. And not to forget very good type of oils, like it is olive oil, which is very rich with polyunsaturated fats, and also a lot of water and physical activity. And this is the main recommendation for non-pharmacological treatment for patients with both types of diabetes, of course, more for type 2. So if we are speaking what is the best diet for patients with diabetes, there is no one. This is just a healthy eating plan. So we are suggesting that the best diabetes diet simply mean to eat the healthiest food in moderate amount and also sticking to regular meal time. Also, a diabetes diet is a healthy eating plan that naturally is rich in nutrients and low in fat and calories. And the key elements are fruits, vegetables, whole grain. In fact, the best diet for cardiometabolic health is the best eating plan for most of, not just for diabetic patients with diabetes, but for whole population. So that's why we are not proposing one way to treat with diet all patients with diabetes, but we should have a very individualized approach to each patient regarding his habits, his culture, and of course, we should always keep in mind that the patient must keep the pleasure of eating, which is very important. And if I can conclude, we now have evidence that strongly support what is the role of diet in not just prevention, but also treatment of type 2 diabetes, also type 1. The main dietary message are that the weight management has the greatest effect on prevention and also of diabetes and on glycemic control. The Mediterranean eating pattern or diet is the recommended everywhere, is the one of the most healthiest diet for patients with diabetes. Also, the low carb diet is a very efficient, especially in those who cannot control type 2 their diabetes. And of course, the pleasure of eating should also not be forgotten in our consultation with patients with diabetes. So thank you for your attention. So now we will continue, and it is my really great pleasure to introduce my very good friend and also yours, Professor Zelia Velia Hashimi. She's a professor of Sarajevo Medical School and also president of Bosnian Association of Diabetology.
will speak about pre-diabetes, very interesting subject. Thank you so much, Professor Tanya, for introducing me. First of all, I would like to thank you for invitation. It's my pleasure to be here today, and special thanks go to my friend Merita. Thank you so much, Merita. Greetings from Sarajevo and our Society of Endocrinologists and Diabetologists in Bosnia and Herzegovina. Let me start my presentation. I would talk today about prediabetes and risk of developing cardiovascular disease in women with polycystic ovarian syndrome. I think this lecture will be interesting for all of you because is some connection between prediabetes, cardiovascular risk, and polycystic ovarian syndrome. Also, my lecture has three parts. First part is introducing of prediabetes, second PCOS, and third cardiovascular risk in PCOS. What is prediabetes? That is condition in that blood glucose is higher than normal, but not yet diabetes. And as Professor Uli said in previous lecture, in this moment there are 5,041 million people with prediabetes. We know three types of prediabetes: impaired fasting glucose, impaired glucose tolerance, and combination of both. To establish diagnosis of prediabetes, we need some lab evaluation, and we established prediabetes if A1C is between 5.7 to 6.4, fasting plasma glucose between 5.6 to 6.9, and 2-hour plasma glucose during OGTT between 7.8 and 11.1 millimole per liter. We, in everyday practice, recognize 6 subtypes of prediabetes, but all subtypes of prediabetes don't have cardiovascular and diabetes risk. Most highest risk has 3 subtype or a cluster 3. This type of prediabetes is included visceral obesity and high level of insulin resistance. Because of that, we have a very high diabetes risk, high cardiovascular risk, and nephropathy risk. In cluster 5, we have
also and high mortality. In treatment of prediabetes, first step is lifestyle treatment. Second step is treatment of cardiovascular risk, such as dyslipidemia and hypertension. Also, in the second step, we need to treat obesity and to use weight loss therapies. We treat hyperglycemia in prediabetes using metformin and acarbose, and if that is not successful, we use thioglytazones, or I need to say with caution, and also GLP-1 receptor agonists. Next part of my lecture is some introduction for polycystic ovarian syndrome. That is the most common endocrine disorder of reproductive age women. That is one of the most common causes of oligomenorrhea, secondary amenorrhea, infertility, and also hirsutism. 50 to 65% of patients are obese. But the physiology of PCOS is not clear, but we know that is very complex and includes many genetical and environmental factors which leads to abnormal gonadotropin pulsation, abnormal gonadotropin levels, also increase insulin resistance, and finally leads to ovulatory dysfunction with hyperandrogenism and follicular arrest, which are the main characteristics of polycystic ovarian syndrome. Here is presented causes and also consequences of two phenotypes of PCOS, metabolic and reproductive phenotypes. As can you see, main causes of metabolic phenotype PCOS are obesity, insulin resistance, and hyperandrogenism, with consequences such as prediabetes, diabetes, lipid abnormalities, and also high cardiovascular risk, and non-alcoholic fatty liver disease. In other side, the main causes of reproductive phenotype are genetic factors, neuroendocrine dysfunction, and disruption of folliculogenesis, with consequences such as infertility and endometrial cancer. Polycystic ovarian syndrome is a diagnosis of exclusion. We use revised PCOS diagnostic criteria, which include 3 of them: oligoanovulation, clinical hyperandrogenism, and/or hyperandrogenemia, and polycystic ovary morphology. But after exclusion, other associated disorders. For diagnosis of PCOS, it's enough 2 out of 3 criteria.
Here you can see a combination of three of criteria for polycystic ovarian syndrome. As can you see in phenotype A, we here are presented all three criteria. In phenotype B, polycystic ovarian morphology is absent. In phenotype C, absent is ovulatory dysfunction. And finally, in phenotype C, hyperandrogenism and hirsutism is absent. In this very nice picture are presented 9 parts of our face and body for evaluation hirsutism. For evaluation of hirsutism, we use very nice and useful Ferryman-Galway hirsutism scoring system. And each part of body and face is scored from 1 to 4, and every score equal or higher than 4 to 6, indicating hirsutism. Here is presented a summary of hormone and lab value changes that may be seen in PCOS, and as can you see, hormones that are increased in PCOS are androgens, especially testosterone and free testosterone, LH, estrogen, insulin, prolactin, LDH, and triglycerides. Hormones that are decreased in PCOS are FSH, progesterone, SHBH, and HDL. For establish polycystic ovary morphology, we need two criteria. First, presence of more than 20 follicles in each ovary, measuring 2 to 9 millimeter in diameter, and or increased ovarian volume, that's mean more than 10 milliliter. In treatment, we use phenotype-based treatment, and according to that, we have 3 types of treatment: metabolic phenotype treatment, hyperandrogenic phenotype treatment, and reproductive phenotype. Here is presented past, present, and potential future PCOS treatment. As can you see, in this moment, we can use in treatment of PCOS SGLT2 inhibitors, Orlistat, DPP4 inhibitors, GLP-1 receptor agonist, intrauterine device, also oral contraceptives, and spironolactone. But in last 2 decades, we use statin, metformin, tiaglitazones, but also inositol. Especially, I have a lot good experience with using of inositol in PCOS. Future treatment include many special drugs. For example, glucagon antagonist, triple GLP-1, GIP, and glucagon agonist. Also combination of GIP and GLP-1 agonist,
and finally, genetic treatment. Next part is cardiovascular risk. Numerous risk factors in the PCOS population could explain 5 to 7 times higher risk for cardiovascular disease, as well as over 2-fold higher risk for coronary heart disease and stroke in comparison to the general healthy female population. Because of that, it is important to use cardiometabolic risk assessment in PCOS. That we need to assess. Regular assessment of weight, BMI, and waist circumference. All women with PCOS should have blood pressure measurements at least annually. Screening of cardiovascular risk factor, for example, obesity, cigarette smoking, dyslipidemia, hypertension, impaired glucose tolerance, and lack of physical activity, and finally, lipid profile. Here you can see difference in prevalence of metabolic syndrome according to different PCOS criteria. For example, here are presented prevalence of 12.5% of PCOS according to US National Institute of Health, which is the highest, yeah. And also highest is the prevalence according to androgen axis PCOS criteria, and PCOS Rotterdam criteria also has high prevalence of metabolic syndrome in PCOS. In picture on the right side is presented prevalence of PCOS, and that is also different according to different PCOS criteria. The highest prevalence of PCOS is according to androgen axis PCOS criteria. Prevalence of glucose intolerance increased by BMI or by obesity in PCOS, as can you see in this picture. In big Danish study, is evaluated cardiovascular risk or cardiovascular disease in a population of Danish women with polycystic ovarian syndrome, and study included more than 18,000 PCOS from national registry and PCOS from Odense University Hospital, and more than 52,000 controls. Age of PCOS women was between 12 and 60 years, and median follow-up was 11 years. As can you see, cardiovascular events are very high in PCOS women and significantly higher than in control. We have our own experience with following cardiovascular risk in PCOS women. We conducted a study, prospective study,
to determine incidence of prediabetes and the risk of developing cardiovascular disease in women with PCOS. And out of total PCOS women, 239, we selected PCOS women without diabetes. The number was 148, and we measure glucose and insulin during OGTT, and our results are very, very, very confused, because 12% of patients have prediabetes, and during follow-up period of 3 years, 3% of them progress to diabetes. In group without prediabetes, after 3 years of follow-up, 47 or 32% go to prediabetes. Our statistical analysis showed that cardiovascular risk in patients with prediabetes are significantly higher than in control group or PCOS women without prediabetes, and the hazard ratio was 1.09. Hazard ratios for incident prediabetes in analyzed patients with PCOS are very impressive because of our finding markers of inflammation, lipid accumulation product, low vitamin D, and insulin resistance definitely increase risk for developing of prediabetes. But you say in the end of this, definitely PCOS women are considered as a high-risk population for prediabetes, but also and cardiovascular disease. Polycystic ovary syndrome, a risk-enhancing factor for cardiovascular disease, and patients with PCOS definitely requires a multidisciplinary approach. PCOS throughout lifetime has a different clinical presentation. As you know, in adolescence, clinical presentation of PCOS are hirsutism and menstrual irregularity. In reproductive age or premenopause, infertility is the main clinical presentation. And finally, in postmenopause, cardiovascular disease, endometrial cancer, etc., are presented. Because of that, we should definitely be careful, and we need to follow up or to screen patients with PCOS risk to avoid health risks.
And në fund, faleminderit për kokën e juaj. Është një kënaqësi me marrë pjesë në kongresi e juaj. Shumë urime për organizimi e mirë të kongresit, e keni përshëndetjet nga Sarajevo dhe shoqata jonë. Faleminderit dhe urime. Faleminderit profesoresha Zelia. Tani radhën e ka profesori Florian Toti, profesor në Fakultetin e Mjekësisë në Tiranë, një herët edhe kryetari i shoqatës së diabetikëve në Shqipëri dhe deri para pak kohe kryetar i pranë EASD. Profesori Florian Toti do të na mbaj ligjëratën për koston ekonomike, shëndetësore dhe sociale të diabetit melit në botë dhe Shqipëri. Faleminderit doktor Irfani. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për ftesën që më keni bërë. Është kënaqësi të kthehem pas gati 3 vjetësh përsëri në Kosovë, pavarësisht se virtualisht kam qenë në kontakt vazhdimisht me shërbimin e endokrinologjisë. Doja ta filloja prezantimin tim me një lajm të mirë për doktoresh Merita dhe doktoresh Nadia, të cilat janë pranuar si përfaqësuese të Kosovës në Diabetes Education Study Group. Dhe shpresoj që në takimin e ardhshëm të jenë prezent edhe të dyja. Është një vendim i marrë dje, domethënë në bordin e Diabetes Education Study Group, pasi unë jam në përfundim të mandatit dhe profesoresh Milenkovic fillon mandatin si presidente e Diabetes Education Study Group. Ndërkaq po filloj me prezantimin. Në vitin 2006, për herë të parë, Organizata e Kombeve të Bashkuara bëri një rezolut për diabetin, duke njohur atë si një problem global shëndetësor dhe në fund të deklaratës thuhet që të mos bëhet asgjë nuk është më një opsion. Pra koha ka ardhur dhe në fakt ka kaluar për të marrë veprime të rëndësishme për të parandaluar këtë pandemi globale. Pra, në qoftë se në vitin 2010 flitej për rreth 300 milion diabetik dhe mendohej se në vitin 2030 kjo shifër do të arrinte në mbi 500 milion, në fakt ne sot jemi në botë ka mbi 537 milion persona me diabet dhe ky numër pritet që në vitin 2045 të shkojë në 783 milion. Ka një rritje globale të diabetit në rang botëror për vetëm 34 vjet, pra 4 fish, ku Evropa ka një rritje prej 2 fish, kurse kontinenti i Afrikës gati 6 fish. Po të shikojmë vendet me popullatën më të madhe të diabetit në botë, shikojmë se në 3 vendet e para, edhe në vitin 1995 dhe në vitin 2025 do të jenë po të njëjtat shtete: India, Kina dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po të shikojmë për vitin 2025, shikohet se ka gjithmonë më tepër vende në zhvillim që do të kenë një numër të madh të personave me diabet. Pra, kjo do të thotë që diabeti nuk është një çështje e vendeve të pasura, është një çështje globale dhe më tepër e vendeve në zhvillim. Çdo 24 orë në botë zbulohen 3600 raste të reja me diabet dhe 580 persona vdesin si pasojë e komplikacioneve të lidhura me diabetin, 50 persona me diabet verbohen. Çdo vit 7 milion njerëz me diabet diagnostikohen, pra i bie çdo 10 sekonda 2 persona të diagnostikohen me diabet mellitus tip 2 dhe çdo 8 sekonda në botë një person vdes nga shkaqe të lidhura me diabetin. Në vitin 2011, në një buletin të Federatës Botërore të Diabetit, janë miliona jetë të humbura në vit nga diabeti dhe më tepër se 1 milion amputime ndodhin si pasojë e diabetit në botë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vitin 2012, 1 në 5 dollar të shpenzuara në shëndetësi shkonin për kostot e lidhura me diabetin. Kostot të cilat janë si direkte, por edhe një reduktim të prodhimtarisë si pasojë e diabetit dhe
komplikacioneve të lidhura me të, me një rritje prej gati 41% në vetëm 5 vite, nga 2007 në 2012. Dhe shpenzimet mesatare mjekësore për një person me diabet janë 2 fish më të larta se sa një person pa diabet i të njëjtës grup moshë. Koston më të madhe në këtë mes e zën komplikacionet kronike të diabetit. Për fat të keq, ne nuk i kemi të kostifikuara në Shqipëri, flasin gjithmonë me shifrat e botës, mendoj se e njëjta gjë është edhe në Kosovë, por shikohet që komplikacionet e ndryshme, sidomos sëmundja renale kronike në stadiet përfundimtare dhe infarkti miokardit janë ato që kanë një kosto më të madhe mbi $50,000 në vit. Dhe po të shikojmë në shumë shtete, shpenzimet e lidhura direkt me diabetin shkojnë nga 10 deri në 20% të buxhetit shëndetësor. Nga ana tjetër, për fat të keq, diabeti ndikon në uljen e jetëgjatësisë së personave krahasuar me bashkëmoshatarët e tyre pa sëmundje. Për shembull, nëse një person diagnostikohet me diabet në moshën 50 vjeçare, jetëgjatësia e tij shkurtohet me 6 vjet dhe personat që kanë diabet kanë një risk 4 deri në 6 herë më të lartë nëse janë të grup moshës 20-44 dhe ky risk vazhdon 2 deri në 3 herë për grup moshën nga 45 në 79 vjeç. Po të shikojmë në Kanada, për shembull, diabeti është shkakun e dytë për vizitat tek mjeku i familjes në vitin 2010 dhe në vendin e 6 të vdekjeve krahasuar me sëmundjet e tjera. Pra po të shikoni është shumë afër me aksidentet rrugore. Dhe po të bëjmë një krahasim midis vitit 2004 dhe parashikimit për vitin 2013, diabeti nga shkaku i 12 vdekjeve në rang botror do të shkojnë në vendin e 7 në vitin 2030. Po të bëjmë një krahasim, nga diabeti në vitin 2000 vdisin 2.9 milion persona në botë, nga HIV-AIDS 3 milion persona. Ndërkaq që ka një sensibilitet, ndërgjegjësim dhe një shpenzim shumë më të madh në drejtim të sëmundjeve të transmetueshme, sesa në drejtimin e sëmundjeve kronike dhe jo të transmetueshme. Po të shikojmë si peshë globale, diabeti, sëmundjet e tjera kronike dhe sëmundjet kardiovaskulare zën mbi 60% të sëmundjeve, por po të shikojmë shpenzimet që bën Organizata Botërore e Shëndetësisë, vetëm 3.5% e shpenzimeve ose fondeve janë në lidhje me sëmundjet kronike, përfshirë këtu edhe diabetin. Ose e përkthyer ndryshe, nga 2.9 miliard dollar që ishte ndihma për zhvillimin e sektorit shëndetësor në rang global, vetëm 0.1% ishte dedikuar për sëmundjet jo të transmetueshme, përfshirë këtu dhe shëndetin mendor. Për të kthyer në Shqipëri, si është situata? Në vitin 2010, profesor Kalo bëri një studim për të parë në laboratoret cila metoda përdoreshin dhe cilat ishin vlerat e normës që referonin laboratoret. Pra, kemi një mungesë të standardizimit, ose më vërtemi kemi pasur, sepse tani jemi diçka më mirë në këtë drejtim, dhe po të shikoni, laboratoret të ndryshme kishin vlerat të ndryshme për normën e diabetit. E njëjta gjë edhe për hemoglobinën e glukozuar, ku një pjesë e laboratoreve referonin si vlerë normale të HbA1c-s 4 deri në 6%, një pjesë tjetër 6 deri në 8.6%, por ky laboratori fundit maste HbA1-shin dhe jo HbA1c. Në një raport të Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe në të dhënat që janë në website-in në lidhje me jetëgjatësinë në përgjithësi, shikohet se në vitin 2014 vdekjet e lidhura direkt me diabetin ishin në vendin e 16 për vdekjet nga sëmundjet e ndryshme, shkaqet e vdekjeve në Shqipëri, me 281, shumë pranë me kancerin e gjirit dhe me aksidentet rrugore. Në vitin 2019, sepse të dhënat e fundit janë përpara 2020, pra përpara fillimit të pandemisë, sepse pandemia e ndryshoi komplet situatën, duke dalë Covid-i në vend të parë, vdekjet e lidhura direkt me diabetin ishin 208, pra në vendin e 19, vdekjet nga kanceri i gjirit ishin 229. Po të shikojmë në Shqipëri ka disa vite që bëhet një fushat ndërgjegjësimi shumë e madhe në lidhje me kancerin e gjirit, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, por do të isha shumë i lumtur sikur e njëjti ndërgjegjësim të ishte edhe për diabetin
nga institucionet shtetërore në mënyrë që të kishim një parandalim shumë më të madh të rasteve, sepse për fat të mirë diabeti mellitus tip 2 është një sëmundje e parandalueshme. Po të shikojmë sëmundjet kronike, kardiovaskulare dhe diabeti zënë një peshë shumë të madhe në shkaqet e vdekjeve, duke qenë në vendin e parë diabeti dhe sëmundjet kardiovaskulare për vdekshmërinë nga popullata adulte. Shifrat që po ju jap i patë edhe më parë nga profesor Agroni, pra për Shqipërinë mendohet që prevalenca e diabetit të diagnostikuar dhe të pa diagnostikuar është diku në rangun e 12% dhe mendohet se duhet të jenë rreth 240.000 persona me diabet në Shqipëri. Në fakt, shifrat që neve kemi zyrtare janë më pak se 86.000 persona. Pra, në këtë grafikun këtu janë paraqitur të dhënat për sa i takon personave të trajtuar me medikamente, pra të regjistruar si diabetik dhe të trajtuar nga viti 2004 deri në vitin 2022. Shikojmë se në 2004 kishim rreth 30.000 persona me diabet, sot kemi mbi 86.000 dhe kanë qenë vetëm 7.000 persona të trajtuar me insulinë, sot bëhet fjalë për mbi 26.000 persona të trajtuar. Ajo që është e rëndësishme është që diabeti është sëmundja më e kushtueshme për fondin, duke zënë 17% të fondeve të medikamenteve të rimbursuara, vetëm medikamentet e lidhura direkt me diabetin. Pra, insulin, antidiabetik oral. Dhe është më e madhe se sa mjekimi me antihipertensiv. Të dyja bashkë, sëmundjet kardiovaskulare dhe diabeti, shpenzojnë gati 55% të fondeve të rimbursimit të medikamenteve për fondin e sigurimit të detyrueshëm. Në vitin 2015, në top 15 e medikamenteve të rimbursuara, shikojmë që kemi 2 insulina. Insulina glargin në vendin e dytë dhe insulina neutrale në vendin e 4. Si është situata në vitin 2022? Të dhënat e fundit që unë kam, në 15 medikamentet më të rimbursuara, 6 janë të lidhura direkt me diabetin, ku një preparat është antidiabetik oral dhe 5 të tjerët janë insulina. Parandalimi është më i mirë se kurimi. Pikërisht për këtë arsye, fushatat e ndërgjegjësimit për zbulimin sa më të hershëm, mundësisht që në stadin e prediabetit janë shumë të rëndësishme dhe ne kemi rreth 15 vjet eksperiencë që vazhdojmë me këto fushata të depistimit. Dhe shikojmë që përveç diabetit, një prevalencë të lartë ka dhe prediabeti, glicemia e dëmtuar e esëll dhe toleranca e dëmtuar e glukozës, duke arritur në vitin 2009 në gati 15% të rasteve të depistuar. Këto fushata kanë qenë në qytetin e Tiranës. Nga viti 2010 e mbrapa ne kemi shtrirë fushatën në të gjithë Shqipërinë, ku gjatë një periudhe nga 2012 deri në 2020, si shoqatë e diabetit kemi depistuar mbi 15.000 persona në qytete të ndryshme të Shqipërisë, të grup moshave nga 20 deri në 75 vjeç e më tepër, dhe shikojmë që në përgjithësi prevalenca e diabetit të pa diagnostikuar është 3.7% dhe prevalenca e prediabetit, pra glicemia dëmtuar dhe tolerancë dëmtuar është gati 18% në popullatën. Dhe po të shikojmë grup moshat ku diabeti është më i shpesh, sigurisht fillon mbi moshën 50 vjeç duke shkuar në maksimumin në moshën mbi 70 vjeç, por ajo që është e rëndësishme është që kemi për fat të keq diabet edhe në moshat 20-30 vjeç dhe 30-40 vjeç. Dhe e njëjta gjë shikohet edhe për sa i takon prediabetit. Duke filluar ky që në mosha të reja, ku ndoshta nëse ne do të ndërhyjmë që në moshën 20, 30 dhe 30-40 vjeç, mundet të parandalojmë të paktën 30% të rasteve që të mos bëhen me diabet, e lidhur kjo bashkë edhe me prevalencën e lartë të obezitetit sipas grup moshave të ndryshme. U përmend edhe nga profesor Agroni programi CIE, pra check-upi që kryet në Shqipëri për grup moshën nga 35 deri në 70 vjeç, dhe nga këta persona 6% ishin persona të diagnostikuar me diabet dhe pjesa më e madhe e tyre janë e grup moshës 50 deri në 60 vjeç. Pra persona që janë akoma në moshë aktive dhe që kanë vite përpara, por që mundet jetëgjatësia e tyre të shkurtohet ose për shkak të komplikacioneve të kalojnë në invaliditet. Dhe 4% ishin personat që u zbuluan me diabet gjatë fazës së parë të këtij projekti, por ajo që ka rëndësi është që një pjesë e mirë e tyre, gati 12%, ishin me prediabet. Pra, është ai rezervuari i madh
që do të furnizojë rastet e reja me diabet. Për sa i takon gjendjes së diabetit, janë dy studime, një studim i kryer në qytetin e Krujës dhe një qytet tjetër i kryer në qytetin e Korçës në vitet 2014-2015 me numër të kufizuar pacientësh, por që treguan një hemoglobin të glukozuar të lartë, 8.5 në Korçë, 9.8 në Krujë dhe një prevalencë të lartë të komplikacioneve, sidomos të retinopatisë dhe të nefropatisë dhe me këmbën diabetike që shkon nga 2 deri në 7%. Në vitin 2005, për herë të parë, në Shqipëri u krye një proces masiv i regjistrimit të dhënave për personat me diabet, nga gati 30.000 diabetik që ishin atë periudhë, u mblodhën të dhënat për rreth 20.000 persona me diabet, 30% rezultuan me retinopati diabetike, 10% me nefropati, 25% me neuropati, amputime dhe këmbë diabetike 0.25% dhe ajo që ka rëndësi hemoglobina e glukozuar ishte 9.15% mesatarja, më e larta e rajonit në atë periudhë. Si është situata më mbrapa? Si shoqat kemi filluar një proces të grumbullimit të dhënave nëpërmjet një pyetësori për personat me diabet antarë shoqatës ose jo. Mendojmë që të grumbullohen të dhëna për 5.000 deri në 10.000 persona me diabet në të gjithë Shqipërinë për të bërë një krahasim. Megjithatë, një pjesë të dhënave rreth 2.000 raste ne i kemi grumbulluar tashmë, po ju paraqes disa të dhëna këtu. Diabeti në këtë grup që ne kemi parë prek më tepër femrat se sa meshkujt, por jo ndonjë diferencë shumë e madhe, 8.7% janë diabet tip 1 dhe 90% janë diabet tip 2. Pjesa më e madhe e tyre 80% jetojnë në qytet, pra gati 5.5 herë më tepër diabeti është në popullatën qytetare se sa të që jeton në zonat urbane. Mosha mesatare diabetikëve është 63 vjeç dhe vjetërsia mesatare e diabetit 9.1. BMI-ja mesatare e këtij grupi, këto janë dhëna paraprake, është 29.4, pra janë në kuadrin e preobezitetit. Nga këta 64% trajtohen me antidiabetik oral dhe 37% trajtohen me insulin, vetëm me insulin ose me insulin dhe antidiabetik oral. 64% marrin trajtim për hipertensionin dhe 54% marrin trajtim me statina ose fibrate. Në përgjithësi të sëmurët deri këtu kanë një bilans të mirë lipidik me një kolesterol total 208 mesatarja, trigliceridet të rritura siç pritet në popullatën diabetike tip 2, me një HDL pothuajse në normë dhe LDL-n lehtësisht të rritur, dhe me vlerat të tensionit arterial sistolik dhe diastolik plotësisht të kontrolluar. Për sa i takon komplikacioneve, shikojmë që në përgjithësi nga të dhënat e 2005-s në të dhënat e 2022-shit, ju them edhe një herë, këto janë të dhëna paraprake dhe nuk është se janë të dhëna të mirëfillta, janë më tepër me vetë deklarim. Shikojmë që kemi një rënje të lehtë të prevalencës së retinopatisë dhe të neuropatisë diabetike, por kemi një rritje të prevalencës së edemës makulare dhe të verbimit, por kjo është shumë e lehtë, dhe një rritje të këmbës diabetike, pra këmbë, plagë dhe amputime nga 0.25 që ka qenë në 2005 në 2.2% në 2022. E dhëna që është pozitive dhe që duhet përmendur dhe që ka dalë pak a shumë e njëjta gjë në të dyja rastet, si në studimin që përmendi profesor Agloni, si në këtë tonin, është që hemoglobina mesatare e këtij grupi deri këtu është 8.2% me një përmirësim gati 1% të hemoglobinës së glukozuar në 15 vjet dhe nëse ne do të vazhdojmë që ta ulim këtë hemoglobinë e glukozuar, mund të paksojmë me 25% komplikacionet mikrovaskulare, 24% kataraktin, me 21% retinopatin dhe me 33% mikroalbuminurin. Siç e dini, muaji nëntor shpesh është quajtur edhe muaji i diabetit, është edhe dita botërore e diabetit dhe në këtë kuadër ne vazhdimisht organizojmë fushata ndërgjegjësimi dhe unë jam shumë i lumtur që sot jemi këtu në Kosovë në kuadër të këtyre aktiviteteve. Doja ta mbyllja duke paraqitur një tabel të vitit 2014 ku jepeshin të dhënat për të gjitha shtetet dhe në të thuaj që nuk ka një strategji kombëtare për diabetin në Shqipëri në 2014. Në fakt edhe sot ne nuk kemi, por kemi filluar hapat e parë në këtë drejtim, sepse ka udhëzues të miratuar për trajtimin e diabetit mellitus tip 2, ka një program dhe një strategji kombëtare për mënyrën e shëndetshme të jetesës, duke filluar që nga shkollat fillore dhe duke shpresuar që të shtrihet në të gjitha, dhe shumë shpejt urojmë që të kemi dhe regjistrin kombëtar për diabetin.
Doja ta mbyllja me këtë foto që është bërë në një nga ditët botërore të diabetit, edhe uroj që së shpejti, ashtu siç u pranuar përfaqësuesit e Kosovës në desk, të kemi rastin që të pranohet edhe shoqata e diabetit e Kosovës në IDF. Ju falemnderit. Thank you so much, Professor Totti. It's really excellent lecture. And now our last but not least, of course, speaker at this session is my dear colleague and friend, Dr. Irfan Akhmeti, who is an associate professor of internal medicine and medical faculty in Skopje. Also, he's a president of National Committee of Diabetes and vice president of our Macedonian Association of Endocrinologists and Diabetologists. And now he will speak about the prevalence of diabetes in Macedonia, some numbers. Thank you very much, Professor Tanya, for your kind introduction. We have some technical problems and we will find my presentation. Kemi një problem teknik, prezentimin ta downloadojmë. Keni email? A mundem që ta marr laptopin apo jo? S'mundet. Maybe while we are waiting, if there are some questions for the three presentations until now, and then we will continue with the last presentation. Colleague from there? Distinguished guests and colleagues, I would like to ask a question to Poštovana profesorice. As a physician, we are every day in an encounter with serious and chronic diseases such as diabetes, which is a very expensive disease with undisciplined patients. So our duty is to find out these patients, to refer to the adequate treatment and to maintain their illness. So, but I believe that our work is not totally complete without any preventive health politics. What kind of health politics have you developed in your country, and what should you be there, your suggestions and recommendations? Hvala lijepa. Please, lutem, mund ta përsërisni edhe një herë pyetjen se nuk dëgjohet mirë, nuk e di pse. Ju lutem, mbani pak qetësi, ju lutem. A është mirë? A mundë? Distinguished guests
and distinguished professors. I would like to ask a question to poštovana profesorice. I'm a practitioner, and every day we are in contact with different serious chronic diseases such as diabetes, which is a very expensive disease with undisciplined patients. So our duty is to find out the patient, to refer to adequate treatment, and to maintain their illnesses. But I believe our work is not completely without any preventive health politics about diabetes. So what kind of health politics have you developed in your country, and what is your suggestions and recommendations? Is it clear? Thank you very much. You are speaking for all of us or for anybody in particular? You can answer. Okay. It's not. For the health politic in our country, maybe if it is Irfan ready, and then to answer to your question. Okay, thank you. Kërkoj ndjes edhe një herë për probleme teknike. Unë do të prezantoj me temën prevalenca e diabetit tipit 2 në Maqedoni në rritje të sipër, analizë nga sistemi elektronik termini im. Sa për sqarim, kjo është një sistem elektronik ku mblidhen dhe përpunohen të dhënat e gjithë pacientave me diabet nga të tre nivelet shëndetësore. Do të thotë nga niveli primar, sekundar dhe terciar, dhe përpunohet në atë mënyrë që mos bëhet duplikimi gjithsesisht në qoftë se një pacienti është regjistruar me numrin nam si diabet të zam i tipit 2 nga mjeku am, pastaj mundësia për të korrigjuar ekziston vetëm nga mjekësia terciare, se shpeshherë është vërejtur nuk di ke ju si funksionon pacientët që janë në terapi me insulin, në qoftë se kanë diabet të tipit 2, si shifër E11, fatkeqësisht ndonjëherë e regjistrojnë si E10 dhe ne atëherë intervenojmë, domethënë e ndryshojmë shifrën e tyre. Do thotë qëllimi është që ne e kemi ngrit nivelin e regjistrimit të pacientëve tonë me diabet në Maqedoni. Besoj se edhe ju keni ndonjë program I cili do thotë në mënyrë pak a shumë precize e boni regjistrimin e pacientëve me diabet. Nuk është qëllimi I programit do thotë sistemit elektronik terminim vetëm regjistrimi I pacientëve me diabet, por edhe përcjellja e kontrollit metabolik, gjithsesi edhe regjistrimi I pacientëve me prediabet. Këtu nuk do të vonohem unë për arsye se numrat për masa globale I përmendën ligjëruesit e mëparshëm, kështu që vetëm do them se në 14 nëntor ajo çka u tha është se në vitin 2030 çdo I nanti do ketë diabet. Andaj këshilla ime gjithsesisht është që në qoftë se themi se më mirë do të ishte në kuadër të ligjëruesve që para prak, do të më mirë do ishte ta trajtojmë rrezikun për diabet, gjithsesi I trajtojmë paradiabetin dhe obezitetin me qëllim që të parandalojmë diabetin. Ndërsa te diabeti, do të me rëndësi është të trajtohet diabeti në mënyrë adekuate që të parandalohen komplikimet, sepse ashtu siç u përmend komplikimet kushtojnë shumë. Ajo çka është shumë e rëndësi, do thotë për gjithë nivelet e sistemit shëndetësor, primar, sekundar dhe terciar, është që të diagnostikojmë diabetin e personave të cilët kanë diabet, por nuk e dinë se e kanë diabetin. Flasim për diabetin e tipit 2, ku fatkeqësisht siç e shihni në vendet mesatarisht të zhvilluara, aty bëjmë pjesë edhe ne si Maqedoni edhe ju si Kosovë. Do thotë përqindja e njerëzve që kanë diabet dhe nuk e dinë se e kanë diabetin është diku 48%. Prandaj skrinimi I grupeve të rrezikut, gjithsesisht kontrollimi më I shpeshtë I parametrave metabolik është një nga
mundësitë për diagnostikimin me kohë të pacientit që ka diabet e nuk e din se e ka. Në pika të shkurta do të thotë këto janë ato kostot që kushton diabeti. Do të thotë tham 6,7 milion vdekje, gjithsesi çdo 5 sekonda një person me diabet vdes në botë, mbi 1 milion amputime, gjithsesi çdo 20 sekonda ndodh një amputim për shkak të diabetit, 500.000 dializa, 300.000 verbime. Kostoja e diabetit në mbar botën veçma i të kalon 1 trilion. Sa i përket analizës së të dhanave nga sistemi elektronik muj termini im, e shohim se numri i pacientëve të regjistruar me diabet te ne për vitin 2021 ka qenë 134.857, gjithsesi 7.4%. Këtu e marrim parasysh edhe statistikën e fundit ku u zvoglu numri i popullatës nga 2 milion siç i bonim kalkulimet në 1.800.000, por gjithsesi kjo prevalencë e diabetit te ne korespondon me të dhënat që pastaj do t'i analizojmë për 5 vitet prej 2015 deri 2019. Ajo që ka vlen po ashtu të theksojmë se numri i pacientëve që kanë qenë të paraqitur me prediabet është jashtëzakonisht i vogël, sepse siç tham, prediabeti është pothuajse për nga prevalenca për masa botërore i njëjtë sikurse diabeti dikun 550 milion. Andaj këtu ngelën që të punojmë më tepër, sidomos mjekësia primare që ta diagnostikoj me kohë prediabetin dhe ta regjistroj si shifër. Këto si shifër R73 sipas ICD 10-s. Gjithashtu vlen të theksohet se për këtyre pacientëve dikun 63% janë terapi orale, gjithsesi 37% janë në terapi me insulin. Këtu nuk janë marrë për analiza terapit jo insulinike, moderne, GLP-1 agonistës dhe SGLT2 inhibitorët, të cilët i kemi në numër të vogël, por megjithatë i kemi në kuadër të fondit. Dhe gjithsesi, po ashtu vlen të përmendim se një grup i vogël, pacientë zakonisht fëmijë me diabet të tipit 1, trajtohen me pumpa insulinike, dikun 220 tek në Maqedoni. Kjo është një studim, një analizë e bërë për prevalencën dhe incidencën e diabetit në Maqedoni në 5 vitet e fundit, ashtu siç përmenda nga 2015 deri në 2019 dhe siç e shohim kemi një rritje konstante të prevalencës së diabetit tek ne. Do të thonë nga 5.66 në 2015 në 7.2 në 2019. Sa i përket grup moshave, atë çka vlen theksohet se diabeti i tipit 1 tek personat deri në moshën 19 vjeçare, do të thotë kemi 575 fëmijë deri 600 fëmijë, kjo është të dhëna për deri 2019. Po ajo që ka gjithsesi vlen të theksohet, gjithsesi të ngrisim pak vetdijen për diabetin e tipit 2, i cili paraqitet edhe në moshën e fëmijëve, gjithsesi në adoleshencë dhe fatkeqësisht për shkak të obezitetit merr për masa, do të thotë prevalenca, gjithsesi incidenca e diabetit të tipit 2 ke fëmijët dhe të rinj. Sa i përket moshës, ky është një krahasim ana e majtë e grafikonit me anën e djathtë të grafikonit. Kemi përafërsisht përfshirje të ngjashme të grup moshave të pacientëve që kanë diabet të tipit 2, me të dhënat nga ana e djathtë që i propozon IDF-i, edhe pse në përgjithësi vendet mesatarisht të zhvilluara, gjithsesi pa zhvilluara, mosha e paraqitjes së diabetit të tipit 2 është pak më e re dhe fatkeqësisht komplikacionet paraqiten në moshë produktive. Dhe nga ky punim që është bërë analiza,
mund të themi se prevalenca e diabetit të tipit 2 ka qenë rritur për një presje 54%, po ajo çka është me rëndësi, do të thotë në këtë përpunim ku janë marrë për analizë të dhënat nga niveli primar, sekondar dhe terciar, involvimi i mjekësisë primare, mjekëve familjar ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm në diagnostikimin dhe regjistrimin e personave me diabet të tipit 2. Kur flasim për diabetin, nuk duhet flasim vetëm për rregullimin e glicemisë. Qasja glukocentrike u shëndru viteve të fundit në qasje pacient-centrike. Jo vetëm kontrolli i glicemisë, por kontroll metabolik. Shkurt, ABC-da e menaxhimit të diabetit është kontrollimi i glicemisë, hemoglobina A1C në 7%, por megjithatë është individuale, tensionit të gjakut dhe kolesterolit. Dhe, siç e shihni nga ky studimi NHNS, në anën e djathtë të grafikonit e rrethuar, shihni se vetëm 20-25% i arrin këto 3 parametra. Do thotë, qasja metabolike kërkon një përkushtim maksimal me qëllim që t'i parandalojmë aterosklerozën, gjithsesi komplikimet makro dhe mikrovaskulare për të cilët flasim. Kanadesët janë edhe ma zemërgjerë, gati se gjysmën e alfabetit e kanë vënumën në qasjen metabolike të diabetit, siç e shihni ABCD edhe 3S-ja, do thotë, i kanë përfshi edhe barnat që barnateri, grupet e reja të barnave, për mbrojtjen e zemrës, e veshkëve, por ripërkujtojnë aktivitetin fizik, skrinimin për komplikacionet, ndërprerjen e duanit, i cili është i lidhur me ndikimin e tij në enë të gjakut, dhe gjithsesi menaxhimi, vetkontrolli me shmangjen e stresit, gjithsesi shmangjen e barierave tjera. Pra, do thotë, sistemi elektronik termini im është ashtu i programuar që përveç vlerave të sheqerit hemoglobinës A1C, gjithsesi të inkorporohen edhe parametrat metabolik. Trendet e fundit për të ashtu quajturën real world evidence i favorizojnë të dhënat në kuptim të gjendjes reale të diabetit në një vend të caktuar, dhe ato të dhëna pastaj përdoren për intervenim në stilin e jetës, në trajtimin e kështu me radhë. Për komplikacionet, gjithsesi për vlerën, rëndësinë e A1C-s rreth mikro dhe makrovaskulare, komplikacione makrovaskulare e sqaroi profesor Flori, kështu që nuk ka nevojë këtë ta sqarojmë. Ajo çka është me rëndësi, shifrimi si bëhet i diabetit, ndoshta në nivel primar nuk është e nevojshme, por niveli sekundar dhe niveli terciar gjithsesi duhet ta bëjë shifrimin edhe pas 2 numrave. Tazam E11 si diabet i tipit 2, por E11 presje 3 është diabet i tipit 2 me retinopati preproliferative. Dhe nëse shkojmë tash aty është problemi se si ti mbledhim të dhënat, sepse oftalmologët kanë shifrën e tyre dhe zakonisht e shkruajnë shifrën H36 si smundje e retinës tek smundjet të cilët janë të klasifikuar në vend tjetër. Dhe tash nëse ne nuk e dim se ato e klasifikojnë, nuk do të kemi numër gjithsesi prevalenca apo incidencë si duhet. Andaj është shumë e rëndësishme të bëhet një marrëveshje edhe multidisiplinare sa i përket shifrimit të komplikimeve të diabetit. Gjithsesi vlen edhe për angiopatin periferike, diabet i shoqëruar me angiopati, me neuropati, apo si këmbë diabetike, për shembull E11 presje 52. Dhe si konkluzion mund të themi se rritja e prevalencës tek personat me diabet është multifaktorial, do të thotë varet prej jetës dinamike, prej urbanizimit të shoqërisë, migrimi nga fshati në qytet, jetës sedentare, do të thotë stili sedentar,
e atë çka duhet, çka e kemi tash për detyrë, ndikimin e izolimit gjatë pandemisë, që ende duhet bëhet analizë sa kanë ndiku izolimi, mos lëvizja, mos aktiviteti fizik, stresi e kështu me radhë, ka shumë punime që dëshmojnë se numri i njerëzve me diabet të tipit 2 pas pandemisë është në rritje, po atë duhet në analizë më detale. Gjithsesi se kyçja aktive e mjekëve të mjekësisë primare dhe sekondare në diagnostikimin e diabetit në mënyrë signifikante ka kontribu në rritjen e prevalencës së diabetit në Maqedoni. Menaxhimi i mirë gjithsesi nënkupton prevenimin e komplikimeve kronike dhe me rritjen e numrit të njerëzve me diabet, rritja e numrit të komplikimeve kronike dhe invaliditetit gjithsesi vdekjeve është e pashmangshme. Prevenimi i diabetit të tipit 2 është i mundshëm, gjithë e dim nëse me kohë e trajtojmë paradiabetin, gjithsesi obezitetin, e parandalojmë diabetin e tipit 2 për 80% dhe atë çka përmendëm do të thotë qasja pacient-centrike ndaj personit me diabet është jashtëzakonisht e rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit doktor Irfani për këtë prezantim interesant. Duke qenë se jemi me vonesë, mund të marrim dhe 1 ose 2 pyetje, por për të kthyer përgjigje doktorit, nuk e di, është apo ka lëvizur? Okej. Atëherë, për sa i takon kostos për problemet e lidhura me diabetin, ajo që dihet botërisht është që $1 i harxuar për edukim, për diagnostikim të hershëm, mund të kushtoj $3 deri në $4 të lidhura me shpenzime për trajtimin e komplikacioneve të diabetit. Prandaj, ajo që thuhet në përgjithësi është parandalo diabetin sepse do kursesh në drejtim të medikamenteve që do përdoren për diabetin. Zbulo sa më herët diabetin sepse duke zbuluar sa më herët do të paksosh shpenzimet që do të jenë të lidhura me komplikacione. Nuk ka nevojë që të bëhet një studim në Shqipëri ose në Kosovë ose në Maqedoni se sa mund të kursehen. Janë shifra të cilat janë të dhëna në të gjithë botën. Kur filloi projekti për check-upin në përgjithësi në Shqipëri, një nga gjërat që u tha është do zbulohen shumë raste të reja me diabet, do zbulohen shumë raste të reja me hipertension, pra do shpenzohen shumë më tepër lekë. E dini se sa u rrit kostoja e trajtimit? Vetëm 8%. Por ama, ja ku kemi një të dhënë që një nga arsyet që ne sot kemi një hemoglobin të glukozuar më të mirë se ç'kishin përpara 15 vjetësh, mund të jetë edhe që rastet janë zbuluar më herët, ose nga që kanë kryer bilancin, janë trajtuar më mirë. Pra duket si një shpenzim i rritur në fillim, po kostoja është dhe përfitimi është në vitet në vazhdim, për 5, 10, 20, 50 vjet më mbrapa. Në këtë drejtim ka kuptim që të bëhen të gjitha ato gjëra që biseduam dhe mbi të gjitha janë disa hapa fare të vegjël, siç është paksimi ose një dietë më e shëndetshme me paksim të kalorazhit ditor dhe shtimi i aktivitetit fizik. Po që se bëhen vetëm këto 2 gjëra, mundet të parandalohen 30 deri në 40% e rasteve me diabet. Nuk e di nëse ju përgjigja pyetjes, por po që se ka gjë tjetër, mund të diskutojmë edhe gjatë pauzës më mbrapa. Ka ndonjë pyetje tjetër? Atëherë edhe 1 ose 2 pyetje gjithsej. Urdhë. Atëherë, përshëndetje, jam Sabat Leshi, mjekë familjare. Pyetja ime është
statinet dhe për diabetin. E dim, statinet përshkruhen shumë të pacientët me diabet, pra jo vetëm të pacientët me diabet, por kemi shumë raste u panë edhe në sesionet gjatë sesionit të parë përqindjet e larta të përshkrimit të statineve. Derisa FDA paralajmëron për ndikimin e statineve në rritjen e nivelit të glukozës dhe të diabetit. Pyetja ime është për gjithë endokrinologët, kështu që faleminderit. We know that there are some data that the prescription of statins can rise the risk of diabetes in those with pre-diabetes. But it was very well calculated. If you make the, what is the benefit with statins? It is a bigger benefit to give statins to prevent cardiovascular complication than to the risk of diabetes. So it is better to give statin to prevent cardiovascular risk than not to give, because it is the quite small risk that statins are showing for increasing the risk of diabetes. That's why the recommendation is to give statins, and even the target values are lower than it used to be. So now the people with just with diabetes, without any damage of the peripheral organ, the target for LDL is below 1.8. And if there is another organ damage, the target is below 1.4. So this is the clear benefit of statins. More than the Shiko, më falë, nuk bëhet fjalë për ata pacientë që janë me vlera normale të kolesterolit. Nuk bëhet fjalë për pacientët që kanë të domosdoshëm marrjen e statinave për shkak se kanë ose kolesterolin total të rritur ose LDL kolesterolit. Edhe midis statinave ka dallime. Për shembull, rosuvastatina është ajo që është akuzuar më tepër, por me doza të larta, pra me doza që shkojnë 40 mg. Edhe atorvastatina për doza që shkojnë 80 mg, por jo për dozat 5 mg për rosuvastatin ose 10 ose 20 për atorvastatina. Pra, gjithmonë duhet peshuar çfarë fitojmë dhe çfarë humbim, në qoftë se e japim ose nuk e japim. Risku kardiovaskular është gjithmonë ai që është më i rëndësishëm, që prevalon edhe mbi atë rrezik që mund të ketë për të pasur diabet tek disa persona. Dhe mbi të gjitha varet edhe, siç e thash, nga doza 1 dhe nga kohëzgjatja e mjekimit 2. Sigurisht që duhet të zgjidhen mirë pacientët që i plotësojnë kriteret për të filluar mjekimin me statina. Statinat nuk fillohen në të gjithë popullatën me diabet, nëse nuk ka faktor të tjerë risku. Faleminderit. Ajo që unë do kisha shtu sa i përket trajtimit të diabeti, do të thotë statinave, gjithsesi tash me 14 nëntor doli kërkesa nga IDF që 60% e pacientëve me diabet të kenë të trajtohen me statina për arsye se vetë diabeti përfaqëson sëmundje me rrezikshmëri të lartë kardiovaskulare. Sa i përket diabetit. I have a short question for Professor Tanya. What do you think about intermittent fasting, especially fasting during the Ramadan? Do you have any recommendation? Yes, I think so. That this is also a very interesting question. We know very well that in our culture, in your culture, and in my country also, is the Ramadan fasting, and it can be very dangerous, or especially for people who are on insulin treatment, on treatment with sulfonylureas. That's why there are recommendations how for patients with diabetes, how to fast but safely during the Ramadan.
And we are planning at the beginning of the next year to organize a small workshop in my country, in Macedonia. So you're very welcome, of course, to join us. And we will present the new guidelines for safely fasting during the Ramadan. Pyetja e fundit. Faleminderit. Julieta Abdullahu, specialiste e mjekësisë nukleare, do të mundohem shpejt, më keni pëlqyer të gjithë në prezantimet e juaja, secili e ka dhënë atë mendimet të përbashkëta, po do të thonë të paraporta të statistikave. Organizimi në Maqedoni më pëlqej ajo kurrikula e tyne. Na gjithë pretendojmë se si ta zbulojmë shkakun kryesor. Edhe gjithë e dim sa shumë faktor po ndikojnë. Po unë po mendoj kanadez që patëm fut do thotë edhe në atë si faktor do thotë menaxhimi i stresit. Unë për mendimin tim do të kisha bë shumë atë për vedisim, shumë atë për edhe në rrugë dalim, shumë atë për presion në instancat shtetërore, institucione shtetërore. Edhe mund të ndrohen shumë programet jo profitabile që janë për televizione, po të flitet pikrisht për problematika e cila ka përfshi, pothuajse krejt globin, edhe posaçërisht kemi shumë pasojat për pas Covidit, do thotë vetëm deshta t'ju falenderona se deshta me thonë qysh askush nuk e përmendi stresin, po më në fund e ndëgjova do thotë që është një problematik mjaft që të menaxhohet në këtë shoqëri, në këtë jetë dinamike të cilën po e kaloj. Faleminderit, unë pyetje nuk isha vetëm se deshta me thonë një mendim sugjerim. Faleminderit shumë. Atë vazhdojmë me pauzën, po duke qenë se jemi me vonesë, besoj se seanca tjetër do të fillojë më shpejt, pra nuk do të jetë 1 orë pauza e tregës. Faleminderit edhe një herë, edhe lektorëve edhe pjesëmarrësve.
Përshëndetje të gjithëve. Duhet të respektojmë kohën, me që nëse kështu vazhdojmë s'kemi me kry punën kur deri mramje. I lut të gjithë ata që kanë interesi me ndëgjune të vinë, edhe që ata që nuk dojnë me ndëgju s'pak mos na pengojnë neve. Telefonat me mbyllën. Kam derën dhe kënaqësinë të udhëheqë një konferencë shumë e rëndësishme, e cila është për shputën diabetike. Do t'i ndëgjojmë disa aspekte nga aspekti internistik, nga aspekti endokrinologëve, nga aspekti neurologëve dhe po ashtu shumë rëndësi nga qasja kirurgjikale, e cila do të jetë për ndëgjuesit pak një ndëgjim pak më ndryshe. So I am very happy to be here, and I have to thank my co-moderators. In first time, Professor Dr. Vilma Urbancic, then Professor Dr. Niki Sassari is not here, Professor Dr. Assistant Laura Lezi, and Professor Assistant Vera Kukaj. Thank you for coming, and we can start with the first presentation. Po fillojmë me prezantimin e parë. Profesor Dr. Vilma Urbancic është në qendrën klinike universitare në Ljubljanë, është profesor i çrregullt në Fakultetin e Mjekësisë Ljubljanës, do të na flasë për sëmundjet shoqëruese të pacienti me këmbë diabetike. Dear Professor, thank you for coming, and please to start with your presentation. Hello, good afternoon. Thank you, Professor Ramadani, for your kind introduction. I'm happy to be here. I would like to thank Dr. Merita Emini for inviting me here. And I'm looking forward to sharing with you the topic, which I think is a very important one in the management of the patient with diabetes and food problems, namely the comorbidities in patients with diabetes and food problems. We all know that the patients with diabetes and food problems, and even those who are at risk for developing food problems, we know that these people have high mortality rates. As demonstrated in a study which was published in Diabetologia 4 years ago, they observed more than 17,000 people who were recognized as being at risk for food ulceration. And during the 2 years, almost 85% of these people survived. But in the remaining 15.5%, it was only 270 people who were amputated on one side, and on the other, almost 2,500 who died. So the risk of death was up to 9 times the risk of amputation. The diabetic foot is often recognized as a cancer of diabetes. Why do we say this? Because the mortality of people with foot ulcers, as you can see here on the slide, is almost the same as of mortality of the people with cancer as such. On the other hand, for instance, the mortality of breast cancer is much, much lower. While the mortality of those who are amputated, no matter whether this amputation is minor or major, their mortality approaches the mortality rate of lung cancer. So it's high. But of course, we have to know that the patient with a foot ulcer doesn't die because of a hole in his foot, but he dies because of the illnesses which have contributed to the development of this foot ulcer,
and this is mainly the accelerated atherosclerosis, which affects all the parts of the blood vessel system from head to toes. And now, has this topic been explored so far? Yes, it has. I'm proud to tell you that I have been a part of the urodialysis study. This was a multinational study in 14 hospitals in 10 countries of the European Union, and we were observing the patients with new foot ulcer. We were following them for 1 year. And this was, as far as I know, the first study ever which has not only observed the outcome of the foot ulcer as such, but has taken into consideration also the comorbidities that these patients have had. And the comorbidities you can see listed on the slide. These were severe visual impairment, then renal failure, heart failure, and also other neurological disorders. But unfortunately, we did not collect the data on depression and neither the data on cognitive impairment. What did we find? We saw that the outcome of foot ulcers was strongly dependent on the presence or absence of pretibial edema, then on presence or absence of heart failure, then visual impairment and end-stage renal disease. So this was in 2008, but then afterwards, there were many studies exploring this same issue. Of course, we don't have time to go through all of them, but the message of all these papers, which you can see on the slide, is the following. What are the predictors of healing, amputation, and survival in foot ulcer patients? You can see them listed. So renal failure is on the top of the list, followed by congestive heart failure, any other heart disease, then stroke, then also ambulation state. If the patient is able to walk or not, if he sees properly, but also on some psychological or psychiatric issues like depression and dementia. But of course, we always have to ask one fundamental question. Which was first, the chicken or the egg? Was foot ulcer the first? Was foot ulcer the reason and the comorbidity the consequence, or vice versa? And of course, when we plan the studies, we want to answer some of the questions which you can see here, namely, which comorbidities deserve particular attention? Then which conditions can contribute to the development of foot ulcer? And on the other hand, which conditions are more common or can be triggered by diabetic foot ulcer? So long ago, some wise men already named chronic renal failure as a vasculopathic state and recognized that commencement of renal dialysis was a risk factor for lower extremity amputation in high-risk diabetic population. Then the group from King's College Hospital in London found out that the association between renal failure and foot complications was so strong that they started to use the term renal foot. So to make the long story short, data from clinical studies have confirmed
strong association between stage of kidney failure and ulcer healing, amputation, and survival. But of course, then we can ask ourselves why. What is wrong with the patients with renal failure? What causes the foot problems? And what we know is that in renal failure, wound healing is delayed. These people lose protein during dialysis. And there are also side effects of immunosuppression in renal transplant patients. Then we know that neuropathy and nephropathy are both microvascular complications. So it's normal that they go hand in hand, but it's not clear whether one is the cause and the other one is the consequence or not. And besides, in patients with renal failure, uremic toxins can also lead to neuropathy. And last but not least, peripheral vascular disease in end-stage renal failure patients and also in higher stages of chronic kidney disease has special pattern. So the distal arteries, the arteries which provide blood to the foot, are often all affected, as you can see on the picture. And this is another example of so-called renal foot. Then what happens after hemodialysis? Hinchliffe and co-workers have demonstrated that immediately after the end of dialysis, the transcutaneous oxygen tension in the feet falls. It comes back up in an hour or two, but in the patients who are at the limit of critical ischemia, even these 2 hours of lower oxygen tension can lead to irreversible changes and therefore cause gangrene and lead to amputation. And a message from this study is that in renal failure patients, we should do all the vascular procedures as early as possible. We should not wait. Then also dialysis leads to several other changes. It affects skin microcirculation, but this may be due to abnormal vasomotor regulation due to distal neuropathy. In September this year, we had a meeting of diabetic foot study group in Bratislava, and I was delighted to listen to one presentation which mentioned also peritoneal dialysis. We always thought that hemodialysis was a problem for the foot, but this study has demonstrated that also the patients with end-stage renal failure who are on peritoneal dialysis have the same problems or even are at higher risk for foot problems than patients who are on hemodialysis. The encouraging data, however, are shown here, and that is that the amputation rate in the patients with diabetes has started to decrease in recent years. That's good news. But also, we have to ask renal failure and diabetes, which is the chicken, which is the egg, who was first? And there was one interesting study published 2 years ago when the people with chronic renal failure have been observed for 7 years. And what was demonstrated, those who within these 7 years developed lower limb complications like amputation or foot ulcer, they were more prone to kidney failure than those without foot complications. And another study by Frank Game, which offered an interesting hypothesis, namely, if we have a chronic foot ulcer,
then maybe this ulcer, through release of all kinds of inflammatory cytokines, may lead to renal impairment. So it may itself worsen the renal failure. Now, when we know the connection between the kidney and the foot, and in particular between end-stage renal failure and the foot, what's the message? If we open special foot units in dialysis centers, then we can detect those patients who are at risk earlier. We can help them on time, and in this way, we reduce the burden of foot problems in these group of patients. Now let's move to congestive heart failure. I'm sure that you have all seen patients like this, with edema, with ischemia. What you see on the toes are ischemic changes. And when someone like this comes to your clinic, you just say, oh God, what can I do? I can do nothing. And indeed, you cannot do much because there are many reasons why the outcome of such feat is bad. One of the reasons is tissue ischemia, which is mostly due to edema, because there is increased distance, a purely mechanical reason, the increased distance which is required for the diffusion of oxygen to the cells. And also renal insufficiency is often present in these patients. But again, here we deal with the problem of the chicken and the egg. Heart failure worsens foot problems, but also foot problems lead to more heart problems. Then another issue which is important is arterial hypertension. Here on the slide, you can see that arterial hypertension is a significant risk factor for major amputation in the patients with diabetes. But of course, if we know that, then the message would be we should treat the hypertension properly. But the question is, how low should we go? What are the target values? And of course, we have, as you see on the slide, the international recommendations which tell us it should be less than 140, or preferably, if the patient can tolerate it, less than 130. But what about the patients with critical limb ischemia? What happens if the blood pressure goes too low? Does that cause less inflow of arterial blood into the foot? Unfortunately, we have no definite answer for that because no good studies have been done on patients with critical ischemia. What we know is when we start to treat hypertension, we should do it slowly. So what we really have to avoid are fast, uncontrolled drops. This is the worst which we can do to the patient. Now let's move for a little bit from the body to the soul. I have mentioned depression earlier. And indeed, this topic has been explored widely. You can see many papers in the literature. And these papers tell us that depression in foot ulcer patients is associated with mortality, with amputation, and with poor ulcer healing, because it's also associated with suboptimal self-care. These people are not very motivated to examine their feet, to go to the doctor, to do the things as they should do. Again, who came first, the chicken or the egg? Was it first the depression which caused bad self-care? Or was it the foot ulcer which made the patient depressed? Again, no definite answer, but
undoubtedly the patients with food problems have greater depression symptoms. They have worse quality of life and they are more prone to suicide. But also another problem is that comorbid conditions, also food complications, lead to cognitive impairment. What about obesity? Professor Urbančić, excuse me, can you... Yes, yes, okay. Obesity is associated with food problems. I won't go into detail. I will just finish with COVID-19, which due to hypercoagulable state is also associated with food problems. So the message. You can read the paper on comorbidities in detail, but the two consequences are, when we screen for feet at risk, comorbidity is by IWGDF also one of the things which makes the patient a high-risk patient. And when we are dealing with a foot ulcer patient, when he has any of the comorbidities which we have just discussed, then we never talk about uncomplicated foot ulcer, but we always regard his foot ulcer as complicated. So a foot ulcer patient should be treated within an interdisciplinary team involving many specialists. Thank you for your attention. Thank you very much. I think we will go to immediately to the next presentation. Prezantimi i ardhshëm është prej profesor Merita Emini Sadiku me grupin e tyre, prevalenca e komplikimeve kronike tek pacientët me diabet typ D në nivelin terciar shëndetësor në Kosovë. Profesor, shundoni prezantimin. Kemi nderin dhe profesoresha ka qenë më duket kryetare e këshillit shkencor të këtij organizimit. Ta ndëgjojmë prezantimin. Faleminderit. It's enable. Atëherë po vazhdoj me punimin tim lidhur me komplikimet kronike të pacientëve me diabet në klinikën e endokrinologjisë. Do të mundohem shkurt se jemi keq edhe me kohë. Diabeti Melit është një prej sëmundjeve kronike më të përhapura dhe jo vetëm që e prek pacientin, po edhe tërë familjen dhe tërë sistemin shëndetësor. Prevalenca e kësaj sëmundje është duke u rritur, duke shkruar ka has moshës, po ashtu edhe numrit të madh të popullatës. Po ashtu njëjtën kohë edhe shtimi të mbipeshës dhe obezitetit në anën tjetër, qoftë në vendet të cilat janë ende në zhvillim si edhe ato të zhvilluara. Kosova nuk ka ndonjë statistikë të veçantë sa i përket diabetit mellit, prekjen domethënë në numrit sakt. Mirë po vlerësohet sipas statistikave të IDF-it, domethënë ajo lakorja diku 8-9% e popullatës është e prekur nga kjo sëmundje. Dhe siç dihet 90% e tyre janë me diabet tip 2. Komplikimet makrovaskulare kronike janë faktori kryesor i dëmtimit kualitetit jetës të këta pacient, duke rritur morbiditetin dhe mortalitetin. Ky është një slajd i njohur për të gjithë ne, vetëm sa për të ilustruar që dëmtimet prekin organet më të rëndësishme të njeriut, duke filluar nga syt, veshkat, problemet me neuropati, sëmundje kardiovaskulare, sëmundje cerebrovaskulare dhe ajo që ka është më ekstremja,
prekja apo amputimi, ulqera të cilat mund me përfundua dhe me amputime. Kjo është një pamje të cilën e pam edhe më herët. Ajo çka kam dashur këtu me cekësh që është sapo publikuar e muajit shtator të këtij viti një konsensus në mes të dy organizatave botërore më të njohura të cilat e bëjnë politikën e menaxhimit të diabetit, ajo e ADAS dhe European Association for the Study of Diabetes, ku qasja holistike, që do të thotë në çdo aspekt, është shumë e rëndësishme sa i përket prevenimit të komplikimeve të diabetit, komplikimeve kronike kryesisht. Thirrja e këtyre organizatave është që sa më parë fillohen preparatet të cilat për vendin tonë duket se janë ende luks, por që vendet e tjera i kanë në kuadër të listës esenciale, siç janë SGLT2 inhibitorët dhe agonistët e receptorëve të GLP-s, në mënyrë që truan organet vitale siç janë veshka dhe zemra. Në qoftë se pacientët tanë me diabet tip 2 kanë smundje të veç të konsolidume të zemrës, qoftë si komplikim, qoftë një smundje paraprake, prap vinë shprehje këto medikamente. Po ashtu klasifikim tjetër është edhe në qoftë se kanë apo nuk kanë smundje kardiovaskulare, po ashtu dhe çmimi i cili mundot m'ju imponu popullatës siç është Kosova. Gjithashtu aspekte tjera, qoftë të shëndetit mentor, qoftë të familjes, të rrethit, organizimit sistemit shëndetësor janë shumë të rëndësishme. Objektiva, materiali dhe metodat e punimit ton ka qenë faktikisht përcaktimi i prevalencës së këtyre komplikimeve kronike dhe relacioni me faktorët e rrezikut, cilat mund të shpinë drejt komplikacioneve tek pacientët tanë. Ishte një studim retrospektiv nga janari i vitit 2021 deri koriku i vitit 2022 me pacientët tip 2, sigurisht që qëllimi ishte të prezantonim diçka edhe me të dhënat domethënë origjinale të klinikës për kongresin. Prevalenca këtyre komplikimeve sigurisht ishte shumë e lartë. Gjithsej u analizuan diku 810 pacient me diabet tip 2, 53% femra, 46% meshkuj, me moshë mesatare 63 vjet, me smundjen e diabetit diku 11.7 vite, duke filluar nga ata që sapo ishin diagnostikuar me një dritare deri në 40 vjeç me smundjen e diabetit. Sa i përket komplikimeve mikrovaskulare, diku 39% të këtyre pacientëve, 39.5% kishin retinopati, 53% neuropati, 27% nefropati. Të gjitha këto korrelonin me kozgjatjen e smundjes me një signifikancë jashtëzakonisht të madhe. Sa i përket komplikimeve makrovaskulare, smundjet faktikisht kardiovaskulare frektin 60.12% të këtyre pacientëve, ndërsa smundjet cerebrovaskulare 4.5% dhe 7.7% të cilat pashtu kishin signifikancë me kozgjatjen e smundjes, kishin pacienta me smundje faktikisht që kishin prek ekstremitetet e poshtme me ulqera. Kjo është pashtu një pasqyrim i pacientëve tanë ndër vite me dhe pa komplikime. Gjithashtu edhe sa i përket smundjeve kardiovaskulare, sa prej tyre kishin pas faktikisht në vitet ku më shumt janë theksuar faktikisht pas moshës përmi 15 vite me diabet, shpërndarja me moshë dhe gjini dhe faktikisht po edhe këtu me moshë, ndërsa pothuajse të gjithë mesataren e kësaj banjëcis e kanë pas mbi 10%. Kjo ishte edhe më herët e ceka gjatë panelit parë që ne diku 7% është gjetë hemoglobina e glukolizuar tek pacientët të cilët e kontrollojnë mirë smundjen e sheqerit, ndërsa mbi 10% ka qenë ata që janë hospitalizuar dhe dihet që domethënë është shumë më e madhe. Intervenimet ngjajshme janë ose të mëdha kanë vërtetuar duke filluar nga UKPDS-i, vadet të akord dhe advance, të cilat e kanë qitë në pa faktikisht se sa është i rëndësishëm glukoregullimi.
Dhe faktikisht reduktimi i këtij risku për zhvillimin e komplikimeve vaskulare nëse ka një glukorregullim të mirë. Është pa është një prevalencë ulë gjithashtu nëse duke fillu nga UKPDS-i që për 0.28% në komplikime mikrovaskulare ka pasur reduktim të zhvillimit të smundjeve renale. Po ashtu, ka pasur edhe ka dhe studime të tjera të cilat nuk e lidhin, domethënë përveç faktorit të glukorregullimit mund të ketë edhe faktorë të tjerë, të cilat duket se janë të pamvarur. Nga intervenimet multifaktoriale, të cilat mund të prekin këtë glukorregullim dhe që avancojnë si faktor të rrezikut janë hipertensioni, dislipidemia, mikroalbuminuria, paralelisht me hiperglikemin. Këto, domethënë, janë pa që kanë pas mjaft efekt në reduktimin e komplikimeve vaskulare, po mendoj diabetike, komplikimeve kronike, nëse menaxhohen si duhet në studimin STENO2 të bërë vite më herët. Hiperglikemia dhe rezistenca insulinike luajnë rol të rëndësishëm në zhvillimin e komplikimeve kronike. Disregullimi celular i këtyre aktiviteteve, siç është gjenerimi i metabolitëve reaktiv, mund të kontribuojë në zhvillimin e mëvonshëm të komplikimeve, domethënë pavarësisht hiperglikemisë. Një ndërta është përmend metilglioksali, me një molekull të veçantë glioksal nishi, e cili kanë gjetë, domethënë studime është pa një lidhshmëri mjaft e madhe me rezistencën insulinike, obezitetin dhe hiperglikemin. Gjithashtu kjo është pasi ka ekskluzivisht ndikim mjaft të madh në shfaqjen e retinopatisë. Studimi jon ka nxjerrë në pa, domethënë një përqindje mjaft të madhe të këtyre komplikimeve kronike, të cilat duket se janë të ngjashme edhe me vendet e tjera të rajonit. Smundjet e neuropatisë dhe ato kardiovaskulare kanë dominuar. Mirë po është shumë e rëndësishme kjo të potencohet, sepse nëse nuk punohet nivelin primar dhe sekundar lidhur me parandalimin, komplikimet do të vazhdojnë të jenë edhe më të mëdha. Dhe ajo siç u cek më parë te konsensus reporti i këtyre dy organizatave, edhe ne duhet të ndërmarrim hapa sa më shpejt, jo pse dojmë të kemi një llok në trajtimin e pacientëve, por të bëjmë një strategji protektive të organeve vitale siç janë zemra dhe mushkrit, për t'i futur në listë esenciale. Dhe si përfundim është, domethënë, procedura e votimit, libri i parë i endokrinologjisë, diabetologjisë dhe smundjeve metabolike, si libër universitar, e cila nuk arriti të jetë publike sot, mirë po është në procedurë të votimit. Faleminderit. Okay, thank you very much, Rita. It was a great talk and very interesting data on the prevalence of complications in Kosovo. Maybe we have later on some time for discussion. Now, I regret to tell you that Professor Nikica Car from Zagreb, who should tell us something about the hyperbaric chamber, is unfortunately not here. So now it's my pleasure to invite for the second time today to the stage Professor Metelko, whom I have known for many years, and I'm looking forward to listening to his part this time on peripheral vascular rehabilitation, which is a novel and interesting approach, I believe. So the stage is yours. Okay, but I have to Is there anything you want me to help you with? Yes, please. We have to go to the first page, and then we have to click here, and then I do not need any more. Yeah. Probably like this. Thank you very much, anyhow. Dear friends, thank you very much for the possibility that
to share with you some of my experience, which was actually unexpected. So, accidentally, I met two of my friends who are actually also my patients and had a problem with the foot. And so they brought me the information that there is some polyclinic where the people are using actually carbon dioxide in air in a sack for treatment of foot ulcers. And because we always speaking about bariatric Cumorah and oxygen and similar, so that was definitely not very attractive to me. And then little by little, I came in contact with a person who is, what is this? That was, so I came there, and I really saw people who are using actually this treatment, or this rehabilitation, whatever you like to say. And then I start thinking a little bit, and then I recognized that CO2, carbon dioxide, actually is not a garbage. And that in the body, that is many places where CO2 is definitely the problem of acidity of the blood, that is a problem of other chemical substances who are very useful in the body. And then little by little, I came to some papers which actually shows that when we are starting to walk, we are actually have aerobic walking and just using oxygen. But as we prolong this walking, that is something happening in the blood vessels relating to the oxygen bound to the hemoglobin, and according to the Bohr principles, which was described on many places, actually carbon dioxide is just pressing the oxygen from the hemoglobin to the blood vessel and actually increases the oxygen in the surrounding tissues. So, and based on that, combination of carbon dioxide in interstitial tissue, increasing actually the nutrition of the sting, increasing the defense of this tissue, and actually really helps, as we actually saw in almost 10 papers which are already published. Then I found something else, that this process is almost only more than 2,000 years. Roman baths, which was so popular at that time, also has a water and diluted minerals and the carbon dioxide too, some of them. And altogether, I start changing actually my thinking about that. And then we actually recognize that these principles really has some logic in everyday treatment. And it was interesting to us just to buy or to see this experience. So when we are going to see, as I showed this morning, complication of connected with chronic non-communicable diseases, including diabetes, actually are increasing. And here, actually on this slide, you can see these red parts actually shows
what is happening with this complication, how these complications are growing and growing and growing. We had excellent presentation here seeing how paraneoplastic happening is going on actually through the body relating to this part. So, and in our Croatian registry, we definitely recognize that claudication, peripheral neuropathy, different complications with the foot ulcers are continuously present, and that such a patients sometimes lying for months in the ward treating with triple antibiotic therapy and similar problems, so altogether without any appropriate success. So therapy is good, but the patient is definitely not follow what is important. When we say that they should not walk because of the wound, foot wound, they are recognizing that they have to peacefully lie in the bed 24 hours. Now, they can exercise, but they have to leave their legs, especially leg where the wound is there, not to happen something what we could also relating to that what we hear up till now, that some infections are running in the body, sometimes finished with sepsis and tragical actually happening. So looking to that, I have to come back again to the international organization who are mostly selling the lip service, writing a lot of things what nobody is actually obeying. So for that reason, prevention is investment. All adjustments in the everyday life have to be according to healthy lifestyle. The promotion of appropriate lifestyle, that we have to fight against the disease, the happening, and enforce the health promotion. So, and all together, putting that together is showing us coming back to education from the morning, so I will not repeat that again. That is also slide what we saw here. And here now talking about the carbon dioxide for foot ulcers and for the sensomotor polyneuropathy, actually move me back to the microvascular tool, which showing that definitely this part of the body is the denominator almost of all diabetic complications or hypertensive complications, whatever you said. So, and we are adding something more, which is definitely better, cheaper, and patient definitely, if need, they're coming back to go back. So showing that, looking to this slide here, we are just making more balance and more expenses actually in this tertiary level with helping a patient. So prevalence of diabetic foot ulcers, we actually heard already. So, and the number of amputation is growing. If we just spend half a minute about the prevalence, looking at foot which are not washed, looking at shoes which are too small, and many other small things in our patients,
showing that the patient do not take care for their food. So, and for that reason, we have to move back to the prevalence as much as it is possible. So, going further, we have to analyze the story that with appropriate and with treatment on time, we definitely can help a lot of foods. So everything here, everything what is written here is well known. Definitely we have to have the motivation of the diabetic patient. We have to perform the hygiene. We have to try to push better circulation in foot with vasodilatation in the first phase, collateral circulation in the second phase, and neoangiogenesis, actually, if the patient is using that for a longer period of time. So all toilet of the wounds and offloading and all the elements is still here, but carbon dioxide is actually only added to that. Bohr effect, just to say just a few words, with collecting carbon dioxide in the small vessels, we definitely come in the situation that the form of CO2 acid is making the pH going down, and this definitely change the connection between oxygen and the hemoglobin A1C, and we can see that here that with the partial pressure of oxygen, together with the other parameters, definitely change their function in our blood vessels. So when we look how these two gases actually are functioning in our body, we can see that much more carbon dioxide is present in the blood vessels, and that is the respiration extremely important to realize that as long as the kidney will actually start in this part. So we have we have the carbon acid. We have that this relationship is carbon dioxide is actually controlled in the 3 different places. We can see that oxygen is mostly actually connected with the hemoglobin, while the CO2 is also connected with different other chemical structures. So, and now, I start with walk. And this walk, if try too long, make that next days we will have the pain in our legs, because we just spent the whole aerobic energy, and that we have to start to liberate more oxygen from hemoglobin. When we also lost all of this, in that case, we will start with the other metabolic processes which create the lactic acids, and which usually make us painful in our legs next days. So we can see that the results of the studies, what was done up till now, we can see that improved microvascular function in patients with diabetes and ulcers, improving the endothelial and neurogenic regulation of the cutaneous blood flow while systematic side effects.
So the patient in their plastic sacks are getting carbon dioxide, which about 40% is passing through the skin, move to interstitial tissue, and on the legal physiological way move to the blood vessels. So, and now when we are looking to the capillaroscopy, we can see this left pictures is before carbon dioxide, and we can see that the right one is after carbon dioxide, showing that arterioles and capillaries are actually dilated by this principle. Collateral circulation is also a part of this process if the patient is walk a lot, if had no ulcer, or if we perform this rehabilitation for longer period of time. So we can see that the new capillaries are formed using this sort of rehabilitation or treatment. So reaction on CO2 in our body show some effects and some clinical results. So that is active hyperemia and vasodilatation of the blood vessels, showing better circulation, better nutrition, better defense of the tissues, and bringing us to a faster closing of ulcers. So the Bohr effect is just the background of these activities, but definitely it brings better oxygenation of the tissues. So then we have hemostasis of the skin microvasculature definitely show us that it seems that everything, vasa vasorum, vasa neurorum, vasa, all the tissues what we have in our body definitely shows that this process is definitely big background and most important for that. And as I said, if we are using that for long period of time or exercising more if we have no ulcer on a foot, definitely bring us to the neoangiogenesis and bring just new blood. Professor Matilko, may I kindly ask him to? Yes. Showing the results of the studies done. So we definitely now have the faster closing the ulcers. So the median of the ulcer is smaller running with CO2 can compare with other possible. Some of them are definitely highly statistically significant. And according to the results, the early diagnostic of the problem with the foot, it not come back according to all other activities which relate to the wound selling. So the price of our treatment is lower. And at the same time, comparing the data, already received data, show that 1/3 of time comparing with IDF results is actually achieved. So that is just the place where we using as indication actually changes in blood vessels if the atherosclerosis is definitely no high, because in that case we cannot get any dilatation or similar. But and diabetic foot ulcer, polyneuropathy, and peripheral arterial disease can be actually treated with that.
And showing, as we can see, this random clinical trial, that the patients who actually use carbon dioxide has treated all of their ulcers compared with the control group, where we did not see that. And these two slides is just showing something what you are seeing a lot, but you have also, we added here how many days actually passed for healing all these, that is 28 days, 20 days, 30 days. So, and now it is in preparation, a huge study, international study, which will show us with a definitely good statistical analysis how the study is going on. So let's say 30 days for such a bound definitely shows that something is happening. The sensomotor neuropathy is also depending of the small macrovascular blood vessels, and it also shows that the impulses come back and the patient easier can walk if they, of course, have not the ulcer. The contraindication is just internationally actually completed, and more studies will be definitely needed to prove that. At the moment, we have that in Slovenia, in the most of places are in Slovenia. We have very few in Croatia of the places where that's done, but the interest is really impressive. And I hope that this international study will confirm the results which we achieved up till now. Thank you very much. Thank you, Professor Metelko. I hope we have some time for discussion later on. Now it's my pleasure to introduce my co-chair, Professor Florin Ramadani, who is an orthopedic surgeon working in many centers all over the world, from Austria and up to India. I'm indeed looking forward to hearing what he will tell us in particular about charcoal foot. So the stage is yours. Thank you. Thank you for kindly introduction. Të dashur koleg, më vjen shumë mirë që kam prap mundësinë me fol para juve, por shoh këtu disa shokë të mirë, profesorin edhe shokun e ngushtë që kemi punu bashkë Fatën Hoxhën, e kam nderin që profesor Halil Krasniqi këtu që ka me qenë prezentues. Ju e dini që një gjysmë shekull e kam kaluar me shkutën diabetike dhe një prej punimeve kryesore që kam bën në jetën time ka qenë trajtimi i shkutës diabetike, me cilën kam marrë në një kështu në aspektin kirurgjikal, me që e dini që unë ortoped dhe traumatolog, prandaj do të flas nga pjesa e trajtimit kirurgjikal e cila na është kam interesuar për këtu. Çka është dhe kur kam dalë me një princip të madh me cilin kam propaguar para disa viteve, dhe kam thënë që shkuta diabetike, kolegë, mos keni frikë me trajtuar me që në momentin që keni vendosur për trajtim, ta dini që keni me fituar. Do thonë trajtimi kirurgjikal nuk ka humbje. Kuptohet që janë raste të komplikuara ku mundet edhe me humb, mirë po fillimi dhe vendimi për me trajtuar në mënyrë kirurgjikale është fitimi i parë. Kjo është principi bazik të cilin e kam programuar. Çka është shkuta Charcot? Mos ju lodhi, është një neuroartropati. Është një shkputë e cila ka forma akute dhe subakute, e cila në shumicën e rasteve është fatkeqësisht ose fatmirësisht pa dhembje. Avantazhet e pa dhembjes janë që nuk ka dhembje, mirë po dezavantazhet janë që shpeshherë pacientët vinë vonë kene për këtë trajtim, e cila është një sëmundje jo infektive në shumicën e rasteve dhe e cila për shkak të mos koordinimit të peshimit çon deri ke deformiteti i shputave, të cilat janë të gjitha të kushtuzuara për shkak të një neuropatie e cila është jo e shoqëruar me dhembje. Qëti definicion për me kompletu dhe komplementu këtë definicion është një destrukcion makroskopik i eshnave dhe artikulacione posaçisht do të lidhet në mes eshnave, të cilët janë shoqëruara me dislokime dhe fraktura,
por frakturat janë pak një diskutim me cilin unë nuk jam shumë dakord në gjithë, mirë po është një frakturë dhe dislokim dhe disa herë tërë kjo e shoqëruar me një hipertrofi të periosit i cili çon deri ke humbja e arkitekturës së shputës. Mikro dhe makro traumat janë sigurisht një prej arsyeve të cilat janë shoqëruar me infeksione sekundare, dhe çka është me anësi që askush nuk është i lindur me shputën sharko. Por, kolegë të dashur, nuk është e vërtet. Keni në botë kemi, përafërsisht 400 raste me CIPA sindromin. Ta dini që është një sindrom shumë i rrallë, por duhet ta dim, është një senzopati, një congenital insensitivity to pain with anhidrosis. Pra është një artropati e typit 4, një artropati hereditare sensitive me një autonomi neuropatike e typit 4. Profesor Dr. Jordan e ka zbuluar këtë term dhe na ka shti një erë të re në vitin 1963. Është një sëmundje e rrallë autozomale recesive me një ndryshim të sistemit nervoz dhe dhembja edhe temperatura e shputës janë një prej simptomeve të cilët janë shumë shoqërues. Pra, ju lutem koleg, kemi 400 raste në botë, kam pas kënaqësinë dhe nderin t'i trajtoj 4 pacientë këtillë në Austri, kemi vetëm se 4, tjerat janë shpërndarë nëpër shumë botë. Në botë një 14 raste janë në Iran, nuk e di për çka është çudi, mirë po, do thotë janë vetëm se 400 raste. Cilët janë shenjat dhe simptomat? Lindet prej fëmijërisë, paraqitet prej fëmijërisë, keni shenja për sulme, rritja e trupit, rritja e temperaturës trupore dhe me ulcerime të korneas. Ky sindrom mundet mu diagnostikuar në aspektin klinik dhe preklinik, mirë po, ta dini që diagnoza e saktë dhe vetme është vetëm se ajo me laborator dhe kemi të bëjmë me një neutrofi teorizinë e kinaze receptor, të cilat ndryshohen dhe të cilat dërgojnë deri te ndryshimet laboratorike. Pra, NTRK-1 është një receptor për nervat të cilat e determinojnë faktorin e rritjes. Trajtimi i shputës sharko është shumë e diskutuar në mënyrë kontroversiale. Ka njerëz që thonë posaçërisht pjesa jo kirurgjikale don't touch me, se si ta prekësh ka më të bëjë infeksion dhe ka më qenë amputimi. Nuk është e vërtet koleg, unë kam luftuar shumë dhe kam bën një përvojë shumë të mirë që ju thash prej fillimit nuk kemi çka të humbim, por vetëm se kemi fituar. Sa i përket diagnostifikimit, PET është një diagnostifikim modern, ultramodern dhe i shtrejtë, kush e ka është mirë me pas, mirë po nuk është patjetër, me që edhe nuk është çaq relevant, por natyrisht në raste të ralla ka hapësinë ku duhet mendohet dhe e ka një sensitivitet shumë të lartë për 96% dhe një specifitet për 91%. Prandaj është shumë e mirë, por nuk ka gjithka dhe është e shtrejtë. Kolegë të dashur, të gjithë ata që mirën me këtë patologji, filloni prej më të thjeshtës. Shenja klasike, patognomike është një shputë diabetike, një sharkoshputë, këmba është e skuqur. Të gjithë mendojnë, posaçërisht dermatologët, nuk di a kemi këtu, që është një sëmundje infektive, natyrisht çka mendojnë në atë pjesën laboratorike klinike. Por, me në këtë shputë, me në këtë këmbë, çon e 40-50 gradë lart, ta dini që skuqja me njerë ka më të hjekë. Në qoftë se është një erizipel, mund ta marrni 10 ditë 15 komën nalt, nuk ka më të hjekë skuqja. Prandaj, shenja e parë klasike, më e thjeshtë, e cila nuk kushton kur çojësh shputën komën lart, për gjysmë minuti 40 sekonda ka më të hjekë kuqja, domthonë është shenja patognomike, është shenja kryesore e cila flet 99% keni me mujt me thonë, kjo është një shputë diabetike, kjo është një sharkoshputë. Prandaj filloni prej të thjeshtash e i lëm të funit, ku e di unë të gjitha ekzamenimet e shtrejta. Koncepti bazik me cilin kam fituar dhe kam filluar të punoj para 25 vite ka qenë që të bëjmë një rekonstruksion afër anatomisë, mos të ndroni se keni me bërë anatomi, është e pamundur, me që komplikimet dhe deformitetet janë shumë të mëdha, me osteosintezë stabile, çka përdorni është atë çka keni. Unë e kam pas fatin të punoj dhe të kam luksin të lypi gjithçka, veç non dhe bab nuk e kam pas në sallë, prandaj do të kam pas mundësi të punoj me çka du dhe me çka di. E tërë kjo punë që ta bëjmë një përmirësim të peshimit dhe të përmirësojmë cilësinë e jetës, me që këto pacientë ta dini janë pacientë të ngratë. Nuk i do kërkushi, as burri gruan, as gruaja burrin. Pse kam çeluna me kelb.
janë probleme sociale, janë probleme ngarkesë për shtetin, prandaj trajtimi këtyre pacientëve është një lehtësim i madh familjar dhe shtetënor. Prandaj merrni kohë për këtë punë. Për me trajtue këto shputa, duhet me pas një koncept bazik fillestar. Duhet ta bëjmë optimimin e diabetit, pra dëgjuam shumë prezantime të mira. Në qoftë se kemi kombinim, edhe kemi në 14, duke të në 17% kombinim të sëmundjes diabetike me sëmundje kardiovaskulare, shpresoj që doktor Halili ka më sqaruar shumë punë këtë drejtim, atëherë duhet tërë kjo të kompletohet me një ekzaminim shtojtë, me një arteriogram komplet dhe posaçërisht për mendimin tim, ata që mirën me këtë shput duhet të kenë një koncept radiologjik ku bëhet shputa në dy profile dhe posaçërisht shputa profil në peshim. Pse? Me që në këtë rast, në këtë nivel, do thotë e shohim se ku kemi dhe çka kemi të banojmë, prandaj ju lutem mos harroni kurrë shputën projekcion profil në peshim. Është për mua shumë me rëndësi. Trajtimi i hapur kirurgjikal me një qasje bilaterale është gold treatment. Stabilizimi, rekonstruksioni, ju thash për fillimit afër anatomisë, mos ta ndroni anatomi, dhe në bavon keni edhe një qasje tretë plantare, në qoftë se kemi destruksionin e nyjes tallokurale. Kjo është një koncept dhe është një trajtim i cili është mirë të abrum dhe i publikum në journals, dhe e tërë kjo gjithmonë gati shoqëruar me zgjatjen e tendinës së akilit. Pse? Me që tendina e akilit është tërheqi, domethënë është një hipomoklion shumë i fortë i cili tërheq shputën dhe mandej bën deformitetin duke krijuar shputën në formë të shkronjës U. Është një pozicionim në shpinë. Zakonisht fillimisht para shumë vite kam punuar me torniken, kohë të fundit nuk jam të punu. Pse? Me që po kam frikë dhe respekt për enët dhe periferinë, se shputat janë çat deformuar që shpesh nuk mund t'i gjejmë enët, dhe unë nuk kam qef në këto raste ta thirrë doktor Alin me thonë e kam bërë një gabim shumë të madh, hajtë lutem me bërë rekonstruksionin e enëve të gjakut. Prandaj do thotë në kohë të fundit jam duke punu pa tornike dhe pe shihni kolegë të dashur, kjo nuk është një bel, kjo është një region femoral, pacientët janë zakonisht obez, dhe do thotë kemi me një trajtim dhe një situatë shumë të ndërlikuar. Pra, trajtimi me vida, me plaka, mundësisht kënd stabile, dhe në kohë të fundit, nëse kemi destruksion, sikur që kemi në këtë rast, atëherë përdoret edhe retrograd nail, e cila është kombinim. Pse dy qasje? Jo pse unë jam qenë shumë inteligent, jo pse unë kam ditë shumë, po anatomia na e ka saktuar këtë punë. Anatomia na e ka saktuar me që kemi dy kolumne, kemi dy kolumne, domethënë kemi pjesën mediale, e cila është prej koska metatarsale 3 dhe tallusin navikulare dhe kuneiforme, dhe pjesën laterale me dy metatarsalet laterale me navikulare dhe me femrën. Pra anatomia ne ka saktuar këtë obligim që të bëjmë qasjen bilaterale për me mujt me bëj një osteosintezë stabile. Qasje duken në këtë mënyrë, dhe me thonë preoperativ gjithmonë ata që mirën e din duhet ta bëjnë markimin ku kanë qasjet, çka është që rrethi këtu do ta shohim më vonë, gjithmonë marku ku e keni problemin dhe pas mbarimit shifen qasja mediale dhe laterale, zakonisht në shumicën e rasteve me një drenazh. Këto janë implantet që i përdorim, mundësisht ju thash kënd stabile janë shumë të mira, shumë atleta, kuptohet me raspatorim dhe në mënyrë obligative, mos hyni me opru nëse nuk keni një rentgen, një C-arm. Me që nuk mundeni me kontrollu, ku më di sa i zoti, ku më di sa i mençëm, kam operu shumë shputa mirë, po gjithmonë mund me bë gabim, me plasue material ose gabim dhe me bë shumë tërashe tjera dhe lamina spider janë shumë me rëndësi. Një ekzaminim intraoperativ, kolegë të dashur, shihni një shputë diabetike si duket, skuqje dhe që ky hipermobilitet nuk është në nyjen tallokurale. Domethënë, ky himobilitet është në nyjen lisfra dhe shopar, ku kemi një destruksion. Domethënë, këtu është problemi, se fillimisht kishim me thonë 90% pyetve pse po operon çka shputë çka ka. E operojmë se ka një deformitet shumë të madh dhe kemi problemin mekanik i cili shifet këtu. Prandaj, domethënë, intraoperativ, atë vendi që ju ka markuar që ju thash, është ky problem kockor këtu, i cili është proeminent, i cili shumë shpejt shputën ka me bën të hapur dhe kam kriju probleme të një plagë të hapur, e cila ka më nahi me një rrugë shumë, ku më nashti një rrugë shumë të ershme kur nuk më ditë ku me dalë. Situs intraoperativ, do thotë është kjo çka ka markuar, është kjo pjesë këtu, është një kockë e luksume komplet, me një destruksion, mos më pyetni se çka është fillim, se kur kush nuk e di. Unë këtij në shputar i them si kopst, ku nuk e dim ku janë spezat, ku janë patligjonat, ku janë çka ka, do thotë bën destruksioni dhe vështirë ka çdo kushi me saktuar me thonë që kjo është çka kjo. Prandaj do thotë, kjo është natyrisht një pjesë e kockës navikulare, e cila ka qenë e thyme dhe e dislokuar. Pra, në këtë rast kam bërë një osteosintezë stabile me këtë pllakën mediale.
situs intraoperativ dhe një plak laterale, është një lapidus plate, të cilën kemi pas në nderin me ish profesorin tim, ta bëjmë vetë ta publikojmë këta, dhe peshifni që në këtë vend shifet një defekt i madh kockor, të cilin kuptohet me këtë ashtë, të cilin e shtim në një bluese, e mbushim defektin kockor dhe radiogrami definitiv shifet një rekonstruksion, ky natyrisht është një rast më i lehtë se do të shkojmë për rastin më të rënda, ku është bërë një rekonstruksion anatomik me një ositet stabile. Dhe në fund imazharit që i pat. Por të gjithë kjo time-kohën, ju thash kolegë të dashur, me një zgjatje të tendinës së akilit, zgjatjen çu bëni është përvojë çfarë keni. Unë zakonisht preferoj me bën zgjatjen, mirë po në kohë të fundit zgjatja perkutane po funksionon shumë mirë, por ka raste të cilët këtu po shihet domethënë preoperativ një ekstensioni deficit ekstensioni për një 20 gradë, pas zgjatjes vërrim shumë lehtë në një pozitë 0 gradë, qepja bëhet shumë lehtë, është punë 10 minuta, do thotë nuk na merr shumë kohë. Ka zgjatje edhe në mënyrë endoskopike, por unë këtë nuk e kam praktikuar, e kam bë, që se me thonë që s'kam e dek pa e bën, por i ka disa pengesa ku strukturat neurovaskulare mund të dëmtohen. Këto fotografi janë për një shoku tim të mirë, gastroresection, profesor Amol Saksena, me cilën kemi një shkollë të burrashkët, është në San Francisco, fellowship për Amerikës vinte ne, unë çoj fellowship për Austrias atje, kemi një bashkëpunim shumë të mirë, bëhet edhe kjo shumë shpejt, shumë lehtë, kush e din është punë 2 minutave, kush nuk e din mund me bë shumë telashe tjera të cilet këto fotografi, doktor Amol Saksena, nuk janë të mijat, domethënë janë të implementuar operativ dhe finalisht po shihni preoperativ dhe në fund zgjatja shumë perfekte me një pozitë neutrale. Regjimi postoperativ është si zakonisht heqja e drenazhës ditën e parë postoperative. Analgetik nuk kemi nevojë shumë, meqë pacientët nuk kanë shumëllime, fatmirësisht penjet heken dhe 12 ditë postoperativ, gjithmonë imobilizim me gips, të cilin ta keni këto prej shtashit, gjithmonë imobilizimi i një shputës sharko është 2 fish më i gjatë se një shpute ku e bëni një artrodesë të zakonshme. Meqë është i butë dhe mbas këtë një gjashave kemi përdorur, kemi bërë këtë çizmet speciale ku pacienti prej javës 7 fillon me shkelje me peshu, meqë ka mundësi me bën pararrotullim në shputë pa e shkelën komën në një pozitë të gabueshme. Do t'ju prezentoj disa raste. Në pacienti i parë ka qenë pacient 61 vjeçar, i cili ka qenë në pension, diabet tip 2 me cirozë hepatike, alkooli çfarë kuptohet dhe ky pacient ka shkuar te radiologët dhe kanë kuptohet çka keni me përshkruar radiologët, nuk e dia ka këtu radiolog, mos i ofendoj dikan, kur t'ja nisin me bën një përshkrim, të vjen me vjell. Si t'ja nisin, thymja aty, thymja këtu, thymja ajo, kolegë të dashur, si ta shihni çdo që kjo është me 2 fjalë. Shput, diabetike, sharko shput, stadium 2 si pasendes, aus amen fertik. Nuk ka këtu shumë komplikim. Mirë po, natyrisht ne duhet të ndëgjojmë edhe komentet radiologëve, por shputa, dislokimi në mënyrë lisfno apo shopar është gjithmonë kështu eklatante për një, domethënë, shputë diabetik. Në atë kohë, ky pacient ka qenë një trajtim shumë më i lehtë, me që dislokimi nuk ka qenë shumë i madh, ka qenë stabilizimi dhe rekonstruimi në këtë rast anatomik i njës lisfno me vida, të cilat i kanë plasuar trajtimi postoperativ siç e prezantova dhe pacienti ka dashur me hekën vidat, nuk hekim gjithmonë, por shihet një shputë stabile ose sende stabile dhe shputë anatomike në këtë rast. Por është një prej rasteve më të lehta të them dhe funksionet dhe pas postoperative, shputë normale dhe pacienti ka qenë mobil me këpuca normale pa këpuca ortopedike. Rasti i dytë është një paciente 55 vjeçare, diabet tip 2, 30 vite gjatësi, me hemodializ, shput sharko bilaterale, stadium 3 sipas Levin dhe sipas Sanders dhe 4 sipas Levin, po shihni deformitetin radiologjik. Në këtë rast fillimisht kanë atë një osteosintezë me plak, mediale dhe me vida kompresues, në pjesën laterale kanë bërë vetëm se me vida. Kanë qenë një prej fillime dhe atër nuk kam ditë alo që është shumë sot dhe në këtë rast është tregue osteosinteza stabile dhe e mirë, por jo suficiente. Pse mirë po, me që problemin mekanik që peshivni këtu. Kolegë të dashur, dermatolog si të këtë këtu, mos më kesh kuptoni, që këtë shput mundi me lyen një 500 herë, nuk ka mu shëru që kjo. Pse e keni që këtë problem mekanik këtu, të thotë sa nuk zgjidhet problemi mekanik, nuk ka më shuru plaga. 4 ditë postoperator,
është kjo plagë vetëm se 10 ditë postoperator, me që ose stabile, plaga është shëruar gati komplet. Prandaj, ku kemi problem mekanik, nuk shërohen plagët këmë ditë shumë. Ato ta dini një herë për 1000 vjetë. Por në këtë rast, nuk është treguar osteosindeza apo stabile, kemi pasur mobilitet dhe lëvizje, me që në disa raste nuk mundemi të trajtojmë ashtu gjithë çka dojmë, dhe ka pasur domethënë një dislokim dhe ashtu është bëhet një reoperacion me stabilitet me plakë dhe me vida kompresuese. Një tjetër rast, osteosintezë me plakë bilaterale, shputë diabetike klasike shako shputë, me radiogramin që ju thash dhe me deformitetin që shpesh shputa normale dhe shputa diabetike, që të poshivet që këtu është domethënë problemi mekanik. Edhe në këtë rast fatmirësisht ka shkuar peshivni që kretë një alistron duhet të preparohet, duhet të hjeket i gjithë kartilagu në këtë rast, osteosintezë stabile me plakën bilaterale dhe mediale, në këtë rast fatmirësisht, domethënë nuk kemi gabuar me bon vetëm se me vida, rekonstruksion anatomik posaçërisht sa peshini me thon harkun plantar medial e kemi 100% të bëm rekonstruksion, e kemi korrigjuar krejt deformitetin dhe preoperativ, postoperativ, shput normale anatomike pa asnjë problem. Por do të shkojmë gjitha rastet maran. Kjo paciente është një konditore, domethënë e njohur në Austri, ku gjitha ambëlsinat në Hofburg në Austri kanë porositë për kësaj pacientes, ka shkuar dhe kanë propozuar pacientes një amputim. Dhe fatmirësisht dy si ka ardhur te unë, dhe ka pas problemet shumë e trajtuar shumë vite, deformitet masiv me këtë ulcer të komplikuar, po shihet këtu rezultatet preoperativ, osteosintezë shumë stabile, komplekse, me plak mediale dhe laterale dhe me vida komprimues, mirë po, në këtë rast kemi pas disa komplikime sa i përket plagës laterale, e cila ka bën një nekroz të lehtë sipërfaqësore, fatmirësisht me vak terapi është shëruar gjithë shputa dhe pacientja ka qenë shumë e kënaqur. Ky pacient i radhës është një pacient dermatolog, i cili ka ardhur për mendimin e fundit, me që shumë kolegë kanë thonë amputim se këtu s'ka çka mu bë. Kolegë në rend parë, dermatolog në rend dytë, pak ma problem me marrë një vendim se çka me bë. Unë i kam sqaruar pacientët dhe gjithmonë të sqaronim. Do të mundoj me bë më të mirën, por nuk e dim çka bëhet fundi. Është për kirurgën kështu vitale. Gjithë kirurgët e dinë. Do ta bëjmë më të mirën, por nuk e dim çka ndodh. Po shihni më thonë tallusi është gati i jashtë në këtë vend dhe kuptohet osteosintezë prapë me qasje bilaterale, në këtë rast dhe qasjen e tretë plantare, me që ka pas nevojë të stabilizohet edhe nyja tallokrale. Shputa me njerë postoperativ ka treguar një vaskularitet shumë më të mirë, me që shtypja cila ka qenë për shkak deformitetit në të gjallë të shjek dhe shputa ka nisë të vaskularitet shumë më mirë, pacienti është sot e kësaj dite me komën e vet, me këpucë ortopedike, mirë po pa amputacion dhe shumë mirë i lëvizshëm. Kjo që tregon një rast shumë të komplikuar, është një pacient i cili fatkeqësisht ka vdekur, është artisti Orson Welles, nuk e di kush e keni njeh, domethënë ka ardhur për trajtim tonë, fatmirësisht janë gëzuar shumë në atë kohë, ka pas disa operime dhe ka pas një deformitet masiv. Po shihet këtu kanë tentuar disa kolegë ku e diun me çka. Këtu kemi një vertikalizim tallusit për parafazisht 90 shkallë. Dhe këtu shihet që tallusit navikulare janë direkt në tokë dhe janë të bërë shtypje masive. Kjo nuk shërohet kolegë dashur kurse si hiç. Prandaj mos androjmë me thonë një atë që ket. Ka aspektet klinike ka qenë këto dhe këtu duhet ta bëjmë një planning, pre-planning, një përgatitje preoperatore. Planin A, planin B, planin C dhe planin D. Në këtë rast shihni që shputa në nivelin e parashputës është e zgjanuar dikun 11 cm, kurse në nivelin e parashputës e kemi dikun 7 cm. Do të thotë ne duhet punojmë në këtë kvadrant, duhet punojmë dhe ta afrojmë shputën, ta bëjmë në këtë rekonstruksionin. Dhe ta korrigjojmë këtë vertikalizim i cili është shumë masiv për me hjekën shtypje në indet e buta. Do të thotë këtu duhet të kthehemi në këtë kvadrant dhe këtu të orientohemi dhe po shihet do thotë niveli i shputës dhe i tallusit duhet vjen që këtë vjen e kuqe. Fatmirësisht ka shkuar të puna shumë mirë, tonike, qasjet preoperatore, shihni shputa diabetike shihet si një shputë e një kadavrit, do thotë eshnat janë shumë të mira, i nxjerrim këto eshnat, i bëjmë shpumjen për të përfituar në vaskularizim dhe shihni që këtu ka qenë një osteosintezë shumë e suksesshme, tallusi ka ardhur eksakt aty ku duhet, osteosintezë me një bolt vidje thonë kështu dhe osteosintezë stabile, pra shputa shumë me rekonstruksion perfekt pa kunifar probleme. Pra, në konkluzionet, aspekti është një sen i cili është shumë i nevojshëm, por nuk është i paqetësueshëm. Markeri serologjik kollagenin 1 me karboksil terminal teleopoetit janë shumë rëndësi, por nuk janë vendimtare. Nuk është e mundshme çdo
shkput diabetike ta trajtojmë dhe ta kërojmë ashtu siç duhet, por është tendenca që me operacionet, lezionet plantare ta bëjnë gjithmonë indikacionin për operacion, implantet a i bëni vida, pllaka apo gjithashka janë ato shka i keni. Të gjitha këto pa tjetër, zgjatjet e njësa akilit është mas e nevojshme, revizionet janë si në çdo kirurgji kuptohet shumë më të vështira. Për mendimin tim, shputa diabetike stadium 3 dhe 4 me lezionet plantare është gjithmonë indikacion për trajtim kirurgjikal dhe sa më herët që të trajtoni, çaq më lehtë keni me pas, si nga aspekti i kosteve dhe si nga aspekti social, për këtë punë, edhe më ka krym goja të fol, por nashta këtu do të gjenerat e reja kanë me kuptue, kjo punë kryet vetëm se nëse keni një qendër diabetike, e cila e shkarton një trajtim si duhet. Çka do me thonë një qendër diabetike? Një diabetolog ose internist, një endokrinolog, radiolog, kirurg vaskular dhe ortoped. Vetëm se në këtë mënyrë mundeni me e trajtue punën që duhet. Implante nuk kemi gjetë hala boll. Kjo pllak është pllaka ime, ka qenë pjesë e PhD-s time, domethënë është një implant i ri, me të cilin ne shpresojmë që me një implant mos me pas më nevojë për nell për kujdes me zgjedh problemin, është një implant pak më i shtet, me që ka qenë dizajnimi edhe posaçisht që kjo pjesë është ka qenë shumë e shtet, mos me laku implantet se ortopedët traumatologët dinë që implanti që i lakohet thehet, nuk duron. Unë po shpresoj që me këtë implant kemi zgjedh shumë probleme, mirë po ta shohim industria çish të reagojë. Pra, diagnoza e hershme është nevojitet diuni shumë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe Well, thank you very much, Professor Ramadani, for this, I would say, inspiring and fascinating talk. I can only add that such things require extremely high level of expertise, and unfortunately, not all diabetes centers have surgeons who can manage such complex cases. And I hope during the discussion we have some more time for it, because you have shown some cases which really would be fine to be discussed. Thank you very much. And now it's my pleasure to introduce Professor Dario Rahelic, the head of the Institute Vuk Vrhovac in Zagreb, a diabetologist, a dear friend as well, and he will tell us about the cardioprotective and nephroprotective effect of some modern anti-diabetic drugs. The stage is yours. Thank you very much, Professor Urbancic, for kind introduction. Dear ladies and gentlemen, first of all, I would like to express my gratitude to Dr. Sadiku Emini and the organizing committee for inviting me here. And it's my great pleasure to welcome you and also to send greetings from Croatian Society for Diabetes and Metabolic Disorders and in front of Vuk Vrhovac University Clinic for Diabetes and Metabolic Disorders. I'll try to make my presentation as short as I can, but it's a huge topic: cardioprotective and nephroprotective effects of modern anti-hyperglycemic therapies. These are my disclosures. So there is no doubt that type 2 diabetes is a major and independent risk factor for cardiovascular disease, but also for micro and macrovascular disease and complications. There is a strong association between hyperglycemia and diabetes complications, and we know that estimated 37% decrease in microvascular risk for each 1% reduction of HbA1c. It's well known from landmark trials, but right now we know that heart disease is the major and the cause of death in more than 2/3 of people with diabetes aged 65 years or more. So we can say that diabetes is a cardiovascular disease, or diabetes is the equivalent of cardiovascular disease, and we can ask ourselves why. Well, it's not so easy to explain that, but we have to emphasize that
more than 70% of people with diabetes, they do have arterial hypertension. More than 70% of people with diabetes have dyslipidemia. And unfortunately, in spite of modern therapies, modern approaches, there is a progress in achieving good glycemic control, good control of blood pressure and lipid profile. But unfortunately, less than 20% of people with diabetes will achieve all three goals together. So we can say that diabetes and cardiovascular risk is connected throughout genetic factors and also lifestyles. Also obesity is connected throughout insulin resistance with hyperinsulinemia, and hyperinsulinemia can cause activation of sympathetic nerves, proliferation of vascular cell, mast cell, will cause glucotoxicity, lipotoxicity, and at the end of the day will cause atherosclerosis. But it's not so easy to explain the cardiovascular risk just throughout traditional risk factors, lipid profile and arterial hypertension or hyperglycemia. But there are so many different things which we have to take into consideration, including TNF-alpha and other pro-inflammatory markers, also genetic predispositions, but also procoagulable state, which diabetes certainly is. And life expectancy in people with diabetes is reduced by 6 years in comparison to people with no diabetes. On the other side, people with diabetes and cardiovascular disease have life expectancy reduced by 12 years. And if they already have even chronic kidney disease, their life expectancy is reduced approximately by 18 years. So those people are highly in high risk for cardiovascular death. On the other side, many landmark trials confirmed that beneficial effect of good glycemic control in terms of microvascular complications, but not macrovascular complications. And you can see it here that even a core trial, 2008, showed that even too good glycemic control was related to higher mortality rate. So after that, we were not sure should we achieve good glycemic control or not, because too good control was connected and related to a higher mortality rate due to hypoglycemia. So after that, everything has been changed. And we learned that we have to achieve good glycemic control, but with no hypoglycemia and at least with no weight gain if possible. And you are all aware of rosiglitazone story and rosiglitazone experience. And after rosiglitazone story, all anti-hyperglycemic drugs before coming to the market have to prove their cardiac profile to be safety. And that was resulted with many recent and recently published and ongoing cardiovascular outcome trial. And one of the most important trial in recent history, you will probably agree with me, it's EMPA-REG trial. EMPA-REG trial published 2015 showed that empagliflozin in comparison to placebo, above all standard anti-hyperglycemic therapy, can reduce cardiovascular mortality for 38%, all-cause mortality for 32%, hospitalization due to heart failure 35%, and renal composite outcomes for almost 50%. That was amazing. And also other trials with SGLT2 inhibitors show beneficial effect, but the EMPA-REG trial was significantly showed significant results. Immediately after publishing the results, we published one paper. We wanted to try to explain what is the reason for that cardioprotection. And in our publication, we studied that we cannot argue that glycemic control is important, but hyperglycemia, neither hyperuricemia, neither arterial hypertension or dyslipidemia, or even glucose variability cannot explain beneficial effect of SGLT2 inhibitors in only less than 5 years. Because landmark trial, where the duration of many landmark trial
were 15, 20 years, and they didn't show beneficial effect on cardiovascular reduction, mortality reduction. So from that perspective, probably it's not just about the traditional risk factors. Next year, 2016, another trial was published. It was LEADER trial, and you know about it. And this trial confirmed the beneficial effect on liraglutide above on standard anti-hyperglycemic therapy to reduce primary outcome for 13%, also cardiovascular death for 22%. Several years after, SUSTAIN 6 confirmed the same in GLP-1 receptor agonist segment of treatment, and also dulaglutide and albiglutide also show beneficial effect on cardiovascular risk reduction. From that perspective, we have to ask ourselves what is behind that cardiac protection. And I would like to emphasize that GLP-1 receptors are strongly presented in many different tissues, including kidneys, heart, platelets, intestine, also pancreas, fat, liver, brain, blood vessels, and they have beneficial effect on different pathophysiological mechanisms of cardiovascular disease. On the other side, GLP-1 receptor agonists, majority of them, they do have beneficial effect on traditional known cardiovascular risk factors, on on arterial hypertension, on dyslipidemia, on glucose, and also on obesity. I will just remind you that cardiovascular risk in type 2 diabetes population is higher, and you can see it here that blood pressure, the standard association between 10 millimeters of mercury, lower systolic blood pressure, will decrease mortality, will decrease cardiovascular disease, will decrease risk of stroke, heart failure, albuminuria, and etc., etc. On the other side, we know the GLP-1 receptor agonists, they do reduce blood pressure. And you can see it here, almost all trials confirm beneficial effect on blood pressure of GLP-1 receptor agonist. On the other side, you can see it here that the systolic blood pressure is lower between 4 to 8 millimeters of mercury, even more in semaglutide trials. On the other side, GLP-1 receptor agonists have beneficial effect on lipid profile, and you can see it here. GLP-1 receptor agonists, it seems that they reduce fasting lipids, but also they reduce also total cholesterol, LDL cholesterol, and triglycerides. But the GLP-1 receptor agonists, particularly liraglutide, decrease also and have beneficial effect on even postprandial lipid profile as well. On the other side, the chronic administration of GLP-1 receptor was shown in liraglutide studies reduces carotid intima media thickness in people with type 2 diabetes, and they have beneficial effect on endothelial dysfunction. And you can see it here that chronic treatment with GLP-1 receptor agonists, in this case exenatide, improves endothelial function in people with type 2 diabetes. What about effect on kidneys? So GLP-1 receptor agonists, they do have direct effects on kidneys. And you can see here the liraglutide showed beneficial effect and reduced the risk for composite renal outcome for 22%. And this was shown with albuminuria and also with worsening of EGFR. There are at least 3 mechanisms which may drive the effect of GLP-1 receptor agonists on natriuresis: inhibition of tubular sodium hydrogen exchanger. On the other side, the effect on renin-angiotensin-aldosterone system, and also indirect effect via neural pathways, which will cause natriuresis and diuresis and have beneficial effect on kidney function. Semaglutide showed the same, and you can see it here, the beneficial effect and relative risk reduction was even more than 35% for renal outcomes. They reduce albuminuria as well, and we know that albuminuria is an independent risk factor for cardiovascular disease.
Well, to summarize the effect of GLP-1 receptor agonists on kidneys and on the heart, there is no doubt that GLP-1 receptors are present in many different tissues, and they have beneficial effect on glucose utilization in the heart, also on heart metabolism, also glucose metabolism in ischemic heart and failing heart. But on the other side, we asked ourselves, what about SGLT2 inhibitors? Even before GLP-1 receptor agonists, we had beneficial effect of SGLT2 inhibitors on kidneys and also on the heart. So we know that the effect of SGLT2 inhibitors are throughout glucosuria, and glucosuria will cause beneficial effect and will lead to beneficial effect of glycemia, also will decrease glucotoxicity, and furthermore lipotoxicity, will have beneficial effect on insulin resistance and beta cell function, and at the end of the day, will have beneficial effect on body weight. When we talk about natriuresis and osmotic diuresis, it will decrease interstitial fluid, it will decrease plasma volume, will decrease blood pressure, and have beneficial effect on glomerular pressure, because intraglomerular pressure will decrease with SGLT2 inhibitors. So that could be summarizing of beneficial effects by which SGLT2 inhibition improves renal function. So SGLT2 inhibition will reduce glomerular blood pressure throughout afferent vasoconstriction and lower glomerular filtration. On the other side, neurohumoral improvement, inflammation and fibrosis, decreased renal workload, and that will cause stabilization of EGFR. It will decrease blood pressure. It will decrease tubular and glomerular injury. It will decrease albuminuria, and at the end of the day, will decrease the renal ischemic injury. When we talk about the reducing glomerular blood pressure, SGLT2 inhibitors, they cause afferent vasoconstriction. And also that will lead to lower glomerular hyperfiltration. As I already mentioned, decrease of intrarenal renin-angiotensin activity and also sympathetic nerve activity, and reduction in inflammation and also in fibrosis. At the end of the day, also decrease renal workload and hypoxia. That will cause stabilization of EGFR, decreased blood pressure, glomerular injury and albuminuria, and ischemic injury as well. What about heart failure? Well, SGLT2 inhibitors, they reduce preload and afterload, they improve myocardial and energetics, and they decrease cardiac remodeling by lowering inflammation and also cardiac wall stress. That will cause blood pressure reduction, improve cardiac contractility, and it will have beneficial effect on heart failure. And finally, it's bidirectional pathophysiological interaction between kidney and the heart. We know that we have beneficial effect of SGLT2 inhibitor on circulation, on the heart, cardiorenal complications, and kidney, which will slow down the renal and also cardiac injury. And SGLT2 inhibitor adaptation to glucose, sodium, and fluid dynamics contribute to cardiorenal protection throughout circulation, cardiac afterload and preload. That will increase cardiac function, that will increase renal function, and at the end of the day, it will decrease cardiovascular outcomes, renal outcomes, hospitalization due to heart failure, stabilization of EGFR and albuminuria. And probably I couldn't explain all mechanisms by which SGLT2 inhibitors and GLP-1 receptor agonists can influence on cardiac and nephroprotection, but I presume that we are all aware that new modern anti-hyperglycemic therapy, SGLT2 inhibitors and GLP-1 receptors, the receptor agonists, particularly empagliflozin, particularly liraglutide, semaglutide, dulaglutide, can have beneficial effect on decreasing cardiovascular mortality, cardiovascular risk,
and have beneficial effect on cardio protection and nephroprotection, because our goal is to have all people with no diabetes and with no complications of diabetes. Thank you very much. Professor, thank you for this very, very good presentation. For us surgeons, it's too difficult to understand, but I hope we have here more colleagues to understand. For the question and the comments, we've come together later. Kam kënaqësinë nderin tani të prezantoj kolegët e tona të Kosovës, profesoreshën. Në radhën e ka profesoresha Laura Leci, e cila është profesoresh në kirurgjinë vaskulare në kuadër të qendrës klinike universitare, e cila do të na flasë për kirurgjinë për këmbën diabetike, konsiderat kyçe e trajtimit. Profesoresh, kemi kënaqësinë nderin të ndëgjojmë. Urnëni. Kam nderin kështu të prezantoj një temë shumë interesante për dallim mas profesor Florinit, pak është vështirë me prezentu unë, mirë po me gjithata, unë prezentoj diçka vendore në kuptimin që jemi qendra e vetme do të thotë në Kosovë që mirëm me trajtimin e problemeve dhe me kirurgjinë e shputës diabetike. Nuk kem konflikt interesit, fotot e prezentuara janë rastet të hospitalizuara në klinikën e kirurgjisë vaskulare në Prishtinë. Këmba diabetike do thotë është këmba e cila abson çfarëdo ndryshimi i cili rezulton direkt nga veprimi i diabetit mellit apo çfarëdo komplikime afatgjatë të diabetit. Përfshin kombinim të faktorëve të shumtë, të cilat veç jemi të njohur edhe sot gjatë këtyre seancave, neurologjik, vaskular, biomekanik dhe metabolik. Shkaktari më i shpesht i hospitalizimit të smurëve diabetik është njëri prej komplikime më të shtrejta të diabetit, edhe ndodh të diabetit tip 1 dhe diabetit tip 2. Faktor të rrezikut, gjinia mashkullore, pacientë të cilët janë me diabet më shumë se 10 vite në këzhatje, neuropatia periferike, struktura abnormale e shputës, smundja arteriale periferike, duhanpirja, ulqerat, amputimet e mëparshme dhe glikemia e pa kontrolluar me një hemoglobin të glykogenizuar në vlera mbi 7%. Mëse 15% e pacientëve me diabet do të kenë ulqer në ekstremitetin e poshtme gjatë kursit të smundjes. Faktorët e rrezikut për ulqer duhet veçuar në ato sistemike dhe të lokalizuara në shputë. Të gjithë e dim, amputimi një pjesë të trupit do të thotë është një ngjarje që ndryshon jetën, imazhin e trupit, humorin, devishmërinë, aftësinë do të thotë për të kujdes për vetveten, punën dhe aktivitetet të cilat gjithashtu janë të lidhura do të thotë me atë punën e përtishmërinë e pacientëve. Është raportuar se 1 në 4 të smur diabetik zhvillon smundje vaskulare periferike, do të thotë që në formë të rëndë mund të kërkojë edhe amputimin e ekstremitetit. Diku në botë rreth çdo 30 sekonda do thotë një këmbë humbet për shkak të diabetit. 5 deri 10% e pacientëve do thotë me amputim në nivel të nëngjurit janë dhe 15 deri 20% me amputim të pacientëve në nivelin femoral do thotë vdesin gjatë hospitalizimit. Normal si pasojë kemi se 60 deri në 80% të tyre janë të partë për të ecur, mandej vuajnë nga komplikimet prej depresionit, hospitalizimeve të përsëritura, të cilat fatkeqësisht të gjitha bëhen në kirurgji vaskulare në Prishtinë, do thotë, mandej problemet të cilat kanë të bëjnë me amputimin dhe nevojat për përkujdesjen afatgjate. Si komplikime më serioze do thotë janë ulqerat në shputë, mandej infeksionet edhe osteoartropatia neuropatike, sharkot, cilën edhe e prezentoi profesor Florimi, faktor sistemik, hiperglikemia e pa kontrolluar, kozhatja diabetit, smundja periferike vaskulare, verbimi, smundja kronike renale, mosha e shtyer, ndërsa faktorët lokal, neuropatia periferike, deformitetet strukturale të shputës, kalluse, traumat apo lëndimet prej këpucëve të papërshtatshme, historiku për ulqera dhe amputimet të mëhershme, shtypja lokale në shputë dhe mobiliteti kufizuar i nyjes. Mëse 45 deri në 60% të tyre janë neuropatike, ndërsa 45% janë edhe neuropatike edhe iskemike. Angiopatia është një prej komplikimeve, do të thotë, më të zakonshme prej cilave edhe vuajnë pacientët të cilët kanë diabet mellit, ndahet në 2 tipe, do të thotë në mikroangiopatin diabetike dhe në makroangiopatin diabetike. Në mikroangiopati dim janë komplikimet
nga verbërimi, mandej insuficienca renale dhe neuropatia, ndërsa makroangiopatia, infarkti miokardit, iktusi cerebrovaskular, si dhe amputimi i ekstremiteteve. Klasifikimet e këmbës diabetike është klasifikimi i përgjithshëm duke filluar nga shputa normale, ajo me rrezikshmëri të ulët, shputa e ulqeruar, e infektuar, nekrotike dhe së fundi shputa e cila nuk shpëtohet. Ajo që më shumë përdoret do thotë edhe në botë është do thotë ky klasifikimi sipas Wagnerit, që shkalla më e rëndë do thotë shkalla 4 që është nekrozë limituar dhe shkalla e 5 e cila është nekrozë edhe përfshin do thotë edhe ndryshimet në brendit të shputës. Triada e menaxhimit ose qelsi i menaxhimit të problemeve me shputën këmbën diabetike është prezantimi i hershëm, diagnoza e hershme dhe trajtimi i hershëm. Rol të rëndësishëm luan shumë ekzaminimi vaskular, rutinë jemi mundu me bo gjithmonë dhe gjatë përcjelljes së mjekëve të ri në terren, që së paku gjatë ekzaminimit të smurve vaskular, së paku në ekzaminim të pulseve ose së paku të ekzaminojnë të dy këmbët për një herë edhe të bëjnë do të thotë palpimin ose prekjen e pulseve, qysh prej periferisë do të thotë edhe mandej do të thotë deri pulsin në arterien femorale. Po ashtu ndryshimet e ngjyrës në lëkurë, cianozën, eritemën, skuqjen apo ftohjen, mandej temperaturën lokale në shputë, si dhe krahasimin do thot me ekstremitetin e kundërt. Ndryshimet në rentgen, ato që i pam edhe më herët, do thot osteomieliti, frakturat, ajri në indet e buta, dislokime do thot në artropatin neuropatike dhe lizë komplete e kockave. Këto janë ndryshimet të cilat shfaqen në 2-3 javë, do thot pas fillimit të infeksionit, metodë tjetër e ekzaminimit do thotë e cilat sidomos të rastet në cilat veç paraqiten pengesa do thotë vaskulare në periferi është edhe arteriografia, karakteristike së cilës do thotë është që smundja e diabetit shkakton ndryshime multisegmentare. Të pacientët zakonisht na e prezantojmë sikur ndryshime do thotë kate të cilat shfaqen në arteriet e ekstremiteteve të poshtme. Predileksion gjithmonë kanë ndryshimet të cilat shfaqen në regionin krural, do thotë në arteriet e nënxhurit, është karakteristike pacientëve me siguri këtu kemi numër më të madh të endokrinologëve, edhe hasin atë përgjigje ose problem të pacientët që shumë shpesh deklarojnë thotë unë nuk kam kurfar probleme me anë gjakut, për arsye që unë nëse e prej ose e lëndoj gishtin e dorës, unë më shërohet plaga me njëherë. Gjë që nuk vlen do me thonë të ekstremitetet e poshtme, ajo që e përmendëm është në pyetje do me thonë presioni, mandej këmbët janë për me ecë, dhe do thotë ajo është, do thotë lëndimet e ato janë më të mundshme do thotë në ekstremitetet të poshtme. Kjo është pacienti do thotë prej endokrinologu që është kontakti i parë, mandej vjen detektimi i smundjes kronike do thotë iskemike, iskemisë kritike të ekstremitetit dhe ajo e cila do thotë e mban do thotë figurativisht patatën e ngrohtë në dorë është kirurgu vaskular. Kur me referu pacientin, gjithmonë e nisemi prej klasifikimit, do thotë si pas Rutherfordit edhe Beckerit e nivelit të smundjes arteriale periferike, që kemi kategorinë asimptomatike që në realitet pacienti nuk ka fare pengesa, janë pengesat neuropatike me pulse periferike, kategorinë e lehtë të moderuar të rëndë dhe kategoria e 4 e cila do thotë paraqet dhimbjen iskemike në qetësi, humbjen minore të indeve, do thotë që fillon si ulqer ose gangren fokale dhe humbjen masive të indit. Invaliditeti na e dim të gjithë që kupton patologjitë e gjitha sistemeve, mirë po ky invaliditeti të cilin na e bëjmë në kuptimin për qëllim të shërimit është pak më i dukshëm për pacientin, sepse pacienti e humb një ekstremitet i cili atë e lën domethënë gjithmonë të varur prej personit të dytë ose edhe në të ardhmen përgatitjen ose realizimin e ushtrimeve dhe përgatitjen e protezës. Cili është menaxhimi i infeksionit, kontrolla mikrobiologjike, kontrolla e plagës, kontrolla vaskulare, mekanike, metabolike dhe edukative. Normalisht, thrishoja nga plaga është e domosdoshme, të jepet terapia antimikrobike do thotë në bazë të kulturës, mirë po megjithatë antibiotikët si të vetëm nuk janë kur të mjaftueshëm për menaxhim të shumë infeksioneve të shputës diabetike. Plagët e infektuara gjithmonë duhet të bëhet edhe incizion ose intervenimi kirurgjik i mjaftueshëm, kështu që për dashuri të perëndis do thotë duhet me e kërku kirurgun më një herë.
Trajtimi kirurgjik I shputës diabetike do të përfshin incizionin dhe drenazhën e qelbit, eksplorimin e plagës, debridmentin e lindeve të buta nekrotike dhe të kockave, revaskularizimin si dhe amputimin lokal të ekstremitetit. Toaleta e plagës do të thotë varësisht prej gjendjes lokale mund të bëhet një herë në ditë, 2 herë në ditë, ose çdo ditë, ose çdo të dytën ose të tretën ditë. Plaga me rregull më së shpeshti e mundshme do thotë kirurg ordinues është mirë të kontrollohet një herë deri 4 po mendoj pas çdo një javë deri në çdo 4 javë do thotë. Përndryshe përcjellja tjetër duhet të bëhet do thotë prej mjekëve ose prej spitaleve regionale. Në trajtim përpos ato që përmendëm do thotë antibiotikët në bazë të strishos, përdoren edhe gazat me alginate, gazat me përbajtje të argjentit dhe gazat me hidrokoloide, të cilat si qëllim e kanë promovimin dhe mirëmbajtjen e ambientit të plagës që është përcjellës drejt shërimit. Po ashtu përdoret edhe vakterapia ose terapia me vakum, do thotë e cila evakuon sekretet nga plaga, ul kolonizimin e bakterieve dhe stimulon indin e granulacionit. Jom këtu para një numrit vogël të kirurgëve, mirë po edhe te vakterapia ose terapia me vakum paraqet problem tjetër, pikërisht pacientin që kemi në fotografi është gjendje pas realizimit të bypassit edhe në të njëjtën kohë për shkak të infeksionit jemi detyruar me vendos vakterapin. Nëse vendoset vakumi do thotë gjithmonë duhet me pas kujdes që anastomozën të cilën e kemi realizu, do thotë ti nuk mundesh me shkaktu vakum në zonën në cilën ke bë këtë anastomozë arteriale, për arsye do thotë që mundemi me dëmtu anastomozën e cila faktikisht e mban edhe gjallë ekstremitetin. Këtu është një pacient I ri, moshës 32 vjeçare, është bërë intervenim kirurgjik, zakonisht prej përvojës po ju tregoj që kemi të bëjmë me pacientet të cilët tek ne vinë në stadin terminal. Vlen me nda këtu bashkë me ju, një përvoja zakonisht të mirë e kemi me kolegët endokrinolog në klinikën e endokrinologjisë në Prishtinë, me cilët kemi bashkëpunim shumë të madhe dhe realisht rastet cilat kalojnë fillimisht aty do thotë nuk vonohen, mi po kryesisht kemi vonesë prej rastjeve të regionit. Ky është një pacient, faktikisht nuk jeton më, e kom qitë me qëllim, është një pacient I cili kur kam vënu indikacionin për me realizu bypassin femoropoplital, gjithashtu normal diabetik, pacientit në përgatitje për operacion, jo zbulu tumor 5 cm në mushkri. Edhe jemi marrë vesh me familjar që me bo veç amputimin e gishtave pa realizim të bypassit, për arsye që është ditë prognoza e smundjes mushkrive, edhe pacienti ka jetu edhe 1 vit e gjys me terapi duke u marrë me trajtim të plagës së shputës, pa e di do thotë që e ka smundjen primare, do thotë cilën e ka pas, e cila fatkeqësisht ka përparu shumë edhe ka përfundu letal. Mande janë ndryshimet këtu të një pacient apikale, do thotë në gishtri, cilët janë trajtu vetëm me terapi perorale, edhe pacientët të cilët do thotë kanë nevojë për rekonstruksion kirurgjik vaskular. Nëse amputimi është I domosdoshëm, do thotë është të amputohet sa më pak që është e mundur, mirë po sa më shumë që është e nevojshme. Në kirurgjin vaskulare, për hir të Kongresit, kemi bë vetëm numrin e pacientëve të këtij viti që I kemi pas në sallën e operacionit, do thotë që nga janari deri në muajin shtator dhe kanë qenë diku 175 pacientë që janë trajtu në sallë të operacionit, 22 prej tyre apo 7.95 kanë pas amputim të gjymtyrve. Mosha mesatare ka qenë 57.98 vjeç me dominim të moshës të gjinisë mashkullore. Në strishët janë izolu enterokoku, stafilokoku aureus, acinetobakteria, kështu me radhë do thotë edhe është debatu terapia do thonë bazë strishës. Ky është një pacient tjetër, 51 vjeçar, I cili ka nga spitali regional me sedimentin plart, ure, kreatinin, leukocitoz, edhe është bës pari kemi tentu me bo vetëm incizion të gishti madh, mirë po kanë qenë ndryshime qelbi, infekcioni shkallës rënd, pacienti do të thotë moshë 3, diabeti pa kontrollum, kështë bo amputimi, ka është shëru plaga, ka kalu mirë, një pacient tjetër I cili moshës 62 vjeçare, nga diabeti që 20 vite, edhe e shifet edhe në fotografi, do thotë ndryshimet me Qasja Melit në gishtin e dytë, mirë po është mjeku me antibiotik 5 javë,
edhe pse është verifikuar osteomieliti, pacienti ende ka insistuar që unë kam këmbën mirë dhe ka vazhduar edhe është trajtuar në mënyrë ambulantore me gjendje të tillë. Ndryshimet në formulë qerës, atë që e përmendëm më herët zona e presionit në shput, do thotë nivel kockës metatarsale, edhe kjo në nivelin e pjesës apikale të gishtit të dytë. Kjo është një paciente të cilën e kam operu 7 herë në salë të operacionit, do thotë edhe pse të diabeti për shkak të neuropatisë nekrektomit mund të bëhen për ditë, do thotë 7 herë ka qenë anestezion spinal, plus nekrektomive të cilat janë bërë për ditë, do thotë ka qëndru dikun në repart një 2 muaj e gjysh, nga spitali dikun në regioni Gjilanit ka qenë që nuk ka pas mundësi kërkun tjetër me u trajtu, peshifni është trajtu me bana popullore fillimisht, mandej në mënyrë ambulantore, fatkeqësia e saj ka qenë që ajo pasi kanë filluar ndryshimet në këmbë ka kuptuar që ka smundjen e diabetit, një CRP-ni leukocitoze lartë, intoksikimi do të thotë i rëndë, edhe do të thotë këto janë fotografit, kam qenë në një gjendje të tillë, herë kom vënu sutura, herë kom hek, do thotë një ditë e vnoj shatë nesër më nuk dashke me hek. Kjo gjendja është trajtuar edhe me alginate lokale, fati saj ka qenë nuk ka pas ndryshime në kocka. Kjo është trajtimi, plaga këtuve që është mbyllë edhe do thotë përfundimi është kjo, pacientja ka qenë në kontroll edhe do thotë jeton normal, nuk ka probleme, normalisht rekomandimet edhe mafja e këpucave përkatëse. Një paciente tjetër e cila ka pas një fraktur në regionin krural, gjithashtu paciente diabetike, mirë po infekcion në artikulacionin talokrural i rëndë dhe i shputës, shifet rengeni do thot ka pas fiksatorin të vendosur në kocka, edhe për shkak të gjendjes së përgjithshme shumë të rëndë dhe për shkak që plaga nuk është shëruar, do thot pacientën është dashur me amputu. Më thonë të vërtetën, këtu për mu si kirurg vaskular, mas vështiri ka qenë me hek që të hekurin prej kockës, doktor Florini, do të të kjo është një dekubit fjala e reulqerave të cilat do thot janë si komplikime të shpeshta të këta pacient. Çka duhet kujdes, plagët do thot shpusi janë mashtruese dhe duhet të mirën shumë seriozisht. Infekcioni është prezent do thot në bazë të plagës dhe mandej bëhet i dukshëm. Këto plagë kërkojnë hospitalizime, do thot mirë po jo të pritet derisa pacienti të na bie me gjendje septike. Nëse trajtohen do me thonë në ndonjë klinikë speciale për diabet, por nuk pranohen në spital, duhet domosdoshmë që vizitat dhe nekrektomit e plagës të bëhen çdo 2-3 ditë. Dhembja në palpim, në shputën neuropatike të ulqeruar është shpesh simptome infekcionit të rënd lokal. Palpimi i kujdesshëm mund të zbulojë qelbin edhe sinusin përcjellës. Plagët shpuese mund të komplikohen me celulit dhe infekcion të rënd të indeve të buta në fillësi. Këto infekcione gjitha përcillen me intoksikim të rënd të përgjithshëm pacientit dhe gjithashtu edhe me insuficiencë renale. Është një poeti Romakovit ka thënë ndalo në fillim sepse është fund vonë për mjekësinë do thotë të përgatitet kur smundja ka përparuar shumë dhe për kohë të gjatë. Lajmi jo i mirë është se këto nevojitet shpesh të futen në sallë të operacionit, si konkluzion, do thotë ulqerat e këmbës diabetike thjesht nuk përmirësohen shpejt edhe në konditat më të mira të mundshme. Edhe nëse shërimi plotësisht nuk arrihet kurrë, shumica e pacientëve preferojnë më shumë me jetu me shputë të ulqeruar sesa të nënshtrohen amputimit. Praktikat standarde, menaxhim janë debritmani, mbathjet për të lehtësuar do thotë mjedisin e plagës, kontrollin e eksudatit, ngarkimi i plagës, vlerësimi vaskular, kontrolli i infeksionit dhe glikemisë. Të gjitha këto mund të koordinohen më së miri do thotë në një klinikë multidisiplinare të plagëve të këmbës diabetike. Synimi gjitha institucioneve do thotë është që të kujdesen për pacientët me diabet dhe duhet të jetë do thotë kjo implementim i shërbimit spitalor do thotë të veçantë që do të mirët vetëm me trajtimin e këmbës diabetike. Duhet të jenë në dispozicion monitorim i përshtatshëm pas hospitalizimit në mënyrë që të reduktohet reulqera dhe infeksioni. Ju falenderit për vëmendje. Profesores Laur, falenderit shumë për këtë prezantim shumë didaktik. Që ato që kanë dëgju me vëmendje, me mërmendja që kanë pasë me vërtet mundësien me marë të gjitha mesazh që janë që duhet, se çka duhet dhe si duhet veprohet në shput. E pashën slidin e parë e kështë cekë profesoreshën Arieta Zherke, nuk e di është këtu Saracini. Mi qove emocionet pesh pak se peshoftu doktor Fatonin, profesor Fatonin, profesoreshën Arietën, kemi qenë para shumë viteve këtu në klinikë, kemi pas shumë vitet mira të ronda.
Faleminderit për prezantimin. Inshallah me të vërtetë ndëgjuesit kanë marrë mesazh për në shtëpi se si duhet vepru. Edhe mesazhi imi është për këtë shput se ne do diskutojmë masanej, po me të vërtetë sa më herët me uritu pacientët nga institucionet e duhura, duke filluar prej endokrinologëve, diabetologëve, dermatologët mos i përjashtoj, por fundi kur të vihet te kirurgët do thotë atëherë duhet të veprohet si duhet. Si prezantuese tashmë kam nderin dhe kënaqësinë ta paralajmëroj profesor doktor Vera Kukajn, më duket nga aspekti i neurologjisë në qendrën klinike universitare profesorish, ju lutem trajtimi i neuropatisë diabetike të dhëmshme. Ju përshëndes të gjithëve dhe me kënaqësi po prezantoj sot para jush diçka lidhur me trajtimin e dhimbjes së neuropatia diabetike. Unë si neurologe shpesh më bën të merrem me komplikimet e diabetit, qoftë nga aspekti i komplikimeve në sistemin nervor qendror, qoftë nga ai në sistemin nervor periferik. Dhe edhe pse merrem komplikime, ndodh shpesh që është ky momenti kur e zbuloj diabetin. Do të thonë pacienti e kalon fazën e fundit prediabetit, e fiton sëmundjen e diabetit, i fiton komplikimet, pastaj zbulohet përmes testeve elektrodiagnostike se ka zhvilluar një neuropati diabetike edhe dërgohet te diabetologu. Cilën e kam për me lëviz. Fjala neuropati përdoret për të treguar ose për të përshkruar dëmtimin e shumë nervave periferik, të cilët përcillen me simptoma djegje, therrje, dhimbje, dobësimi i forcës muskulare apo edhe simptoma të natyrës autonome. Shkaktarët e neuropatisë në përgjithësi mund të jenë të ndryshëm, traumat, çrregullimet vaskulare, diabeti, abuzimi me alkool, shkaktarët paraneoplastik, si dhe pacientët që trajtojnë me kemioterapi apo me rrezatim mund të zhvillojnë një polineuropati, në përgjithësi e kam fjalën, kurse neuropatia diabetike do thotë dëmtim i fijeve nervore periferike nga diabeti dhe drejt për drejt, ky çrregullim ndikon në cilësinë e jetës, në dobësimin ose rënien e aktivitetit fizik dhe në shfaqjen e depresionit të pacientëve të tillë. Brenda 20 viteve, shumica e pacientëve me diabet zhvillojnë polineuropati diabetike, diku mbi 50%, dhe prej këtyre mbi 16% zhvillojnë neuropati diabetike të dhimbshme apo me dhimbje. Format klinike të neuropatisë diabetike nuk do të dalin shumë, janë disa forma: neuropatia simetrike distale, që diku paraqet 90% të rasteve, neuropatia autonome, poliradiculopatia, që shpesh nëngaturohet me probleme radikulare, por edhe mononeuropatia, që mund të jetë fokale, multifokale, në nervat intrakranial apo në formë të tunelit karpal apo tunelit kubital. Çfarë do thotë fjala dhimbje neuropatike, diabetike? Karakterizohet me dhimbje në formë të mpirjes, therrjes, djegjes, ndjeshmërisë ekstreme ndaj të prekurit, pandjeshmëri ndaj temperaturave të larta ose të ftofta, dhimbje shpuese, ngërçe, dobësim forcës muskulare, pastaj humbje, mund të kenë humbje të ekuilibrimit apo çrregullim të koordinimit. Dhimbja përkeqësohet natën, por ka raste kur dhimbja është konstante dhe përcillet me një alodini, duke i shkaktuar pacientit shqetësime të mëdha, çrregullime depresive dhe me një impakt negativ në jetën e tij. Patogjeneza e neuropatisë diabetike është multifaktoriale, definitivisht. Ka shumë teori, nuk do të ndalem: teoria metabolike, teoria mikrovaskulare, teoria e çrregullimit të faktorëve neuroprotektiv, por përveç tyre janë ndryshimet në mekanizmat qendror, do të thonë në zonat e trurit ku përpunohet
informata e dhimbjes edhe ato pësojnë ndryshime. Është vështirë të menaxhohet një neuropati diabetike, ka bariera të shumta, bariera nga ana e pacientit, hezitojnë të raportojnë simptomat, apo edhe abuzojnë me substanca. Bariera nga ana e mjekut, frikë nga krijimi i vashmërisë prej medikamenteve, frikë nga mos suksesi, por është edhe një barierë tjetër, është shërbimi shëndetësor, i cili nuk i ofron gjithë këtyre pacientëve mbështetjen e duhur. E kam fjalën për banat ilaçet. Qasja terapeutike do të jetë simptomatike. E para vendoset një diagnozë e sigurt dhe të mos harrojmë që standardi i artë për diagnostikimin e neuropative diabetike janë testet elektrofiziologjike. Pastaj, trajtimi bëhet për ta redukuar dhimbjen, për ta përmirësuar funksionimin fizik të pacientit, për ta zvogëluar shëgullimin psikologjik dhe gjitha këto kanë ndikim në përmirësimin e kualitetit të jetës. Si të përcaktojmë se cili trajtim është më i drejtë, thamë se trajtimi farmakologjik të neuropatia diabetike është simptomatik. Përjashtim bën terapia që japin endokrinologët, që është terapi etiologjike, dhe ky trajtim nuk ka lidhje me faktorët ose me mekanizmat patofiziogjik, gjithashtu dhimbja ose shpeshherë nuk korrelon as me shkallën e polineuropatisë. Do të thonë polineuropatia mund të jetë shumë e madhe, pacienti nuk ka shumë dhimbje. Këto banat që ne do t'i ordinojmë, gjithsesi do të bazohemi në efikasitetin e barit, në tolerancën, në lehtësinë për përdorim, e shpesh herë duhet të mendojmë edhe në koston, në çmimin, sepse sistemi ynë shëndetësor është i tillë. Qasja do të jetë psikologjike dhe në aktivitet fizik orientuar, qasja farmakologjike, qasja lokale dhe tash nuk po di me kthy përpara, më falni. A ndihmon dikush? Po du mrapa më kthy se ashtu. Pse kjo s'më funksionon? Faleminderit shumë. Më thonë që kjo është. Okej. Faleminderit shumë. Vazhdojmë. Trajtimi jo farmakologjik i dhimbjes neuropatike ka metoda të ndryshme, është mjekësia alternative dhe komplementare, mjekësia relaksuese, terapia fizikale dhe terapia punës. Ulëmtimet që janë bërë, sikurse Brunel që ka bërë ulëmtime 180 pacient, 43% kanë përdorur mjekësinë alternative, suplemente, magneta të ndryshëm, akupunktur apo preparate herbale. Por edhe pse përdoren këto dhe harxhimet janë shumë të mëdha, nuk është treguar ndonjë efikasitet i lartë i këtyre metodave të aplikimit të këtyre banave. Opsionet farmakologjike janë 4 lloje të banave mirë të studiuara, medikamentet antikonvulsive, medikamentet antidepresive, opioidët dhe terapia lokale. Antikonvulsivet, gabapentinoidet, në këtë grup bën pjesë gabapentina dhe pregabalina, janë të rendit të parë për trajtimin e dhimbjes neuropatike, diabetike, kam fjalën, kanë mekanizëm të njëjtë të veprimit, janë banat që veprojnë në receptor, gjithsesi në kanalet e kalciumit, duke e redukuar lirimin e neurotransmiterëve, moslirimi i transmiterëve e ul edhe provokimin e dhimbjes neuropatike. Bari i aprovuar nga FDA për trajtimin e dhimbjes neuropatike është pregabalina. Dozat mund të shihni këtu, fillot me doza 2 herë nga 50 mg ose 2 herë nga 150 mg. Doza e preferuar është 300 mg, por jo më njëherë nuk rritet doza diku mas një jave, mund të japet edhe doza 600 mg e ndarë në 2 doza, por doza mbi 300 mg zakonisht shkakton efekte anësore që
pacienti do të ankohet nga këto efekte anësore dhe jemi të detyruar ta zvoglojmë dozën. Është bërë i aprovuar nga FDA dhe EMA për trajtimin e neuropatisë diabetike dhe ka një efikasitet mesatar. Gabapentina është bari i dytë, mirë po është e çuditshme që ky bar nuk është i aprovuar nga FDA për trajtimin e dhimbjes neuropatike, por përdoret, lejohet, preferohet si them. Këtu dozat janë pak më të mëdha, 300 mg ditën e parë, rritet doza 600 mg ditën e dytë, mund të rritet 900 mg ditën e tretë, deri në dozën 3600 mg lejohet, derisa të zvoglohet ose të ndalet dhimbja neuropatike, por preferohen doza deri në 1800 mg, do në 3 doza ditore, efekti mesatar, efekt anësore natyrisht që ka. Është një përvojë që nuk korrelon me këto doza, pacientët tonë me doza 2 nga 100 mg e ndjejnë veten keq shpeshherë, edhe thonë se janë të përgjumur, nuk janë shumë aktiv, edhe gjithmonë duhet mendojmë që ta rrisim dozën gradualisht. Të gjitha këto banat që po i shihni, antikonvulzantet, antagonistë e kanalit të natriumit, oxkarbamazepina, lamotrigina, lakosamidi dhe acidi valproik, preferohen, përdoren, por nuk janë të aprovuar nga FDA dhe EMA për trajtimin e neuropatisë diabetike të dhimbshme. Grupi tjetër i banave që përdoren për trajtimin e neuropatisë janë antidepresivet. Në grupin e inhibitorëve të rrymarrjes së serotoninës dhe noradrenalinës, janë 2 bana të këtij grupi që preferohen ose rekomandohen, është dulleksetina, e cila është e aprovuar edhe nga FDA dhe nga EMA për trajtimin e neuropatisë së dhimbshme diabetike, dhe venlafaksina, e cila përdoret, preferohet, por nuk është aprovuar. Doza e dulleksetinës 30 mg, një herë në ditë, doza maksimale 60 mg. Natyrisht që efekti veprimit bajt është pak më i gjatë, mesatarja është 4 deri në 12 javë për gjitha këto bana për cilat po flasim. Venlafaksina ka dozimin pak më ndryshe, 37.5 mg fillimi, doza mund të rritet deri në 225 mg, që është dozë maksimale, dhe ky bar thash nuk është i aprovuar nga FDA për trajtimin e dhimbjes neuropatike. Antidepresive triciklik janë bana të gjeneratës së vjetër, kanë veprim në inhibimin e rrymarrjes së noradrenalinës, serotoninës, bllokojnë kanalet e natriumit, më falni se aty kam shku kaliumit, në rrugët kolinergjike dhe përmes mekanizmit të njëjtë, sikurse edhe grupi tjetër i banave. Efekti i banave të trajtimi i dhimbjes është ndryshe nga efekti i këtyre banave për trajtimin e depresionit. Për depresion jepen më gjatë dhe dozimin ndryshe, për dhimbjen neuropatike kanë dozim tjetër. Në grupin e antidepresive triciklik, bari më i preferuar është amitriptilina, fillohet me 25 mg, 10 deri në 25, mund të rritet doza deri në 100-150 mg, por duhet kemi kujdes me të moshurit dhe është treguar se efikasiteti i këtij barit nuk është shumë i lartë. Jep efekte anësore, shqetësuese janë paxhumësia, shtimin e peshët, tharja e gojës, obstipacion, serioze janë ato që lidhen me problemet kardiovaskulare. Ky bar nuk është i aprovuar nga FDA për trajtimin e dhimbjes, nuk është i aprovuar në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Evropë, kurse është i aprovuar nga FDA. Efikasiteti i tramadolit, dhe më thënë ky është grupi tjetër i banave. Tramadoli si bar nuk është i aprovuar për trajtimin e dhimbjes neuropatike, por është i aprovuar për trajtimin e dhimbjes me intensitet mesatar dhe me intensitet të lartë. Doza 100 deri në 400 mg. Është bërë një kombinim tjetër, tapandadol, që është kombinimi i inhibitorëve të rrymarrjes së serotoninës dhe noradrenalinës me një opioid,
dhe ky barë është i aprovuar për trajtimin në dhimbjes neuropatike diabetike në SHBA, mirë por nuk është e aprovuar në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Evropë. Edhe përkundër kësaj, Akademia Amerikane për Neurologji propozon që pacientët që janë duke trajtuar me tepantadol, gradualisht të largohen nga ky barë dhe të shfrytëzohen mekanizma të tjera apo opsione të tjera të trajtimit të dhimbjes neuropatike. FDA e ka aprovuar kapsaicinën për dhimbjen të neuropatia diabetike, por kjo nuk është lejuar në Evropë ose në Mbretërinë e Bashkuar. Mendohet se e zvoglon dhimbjen duke e ndryshuar potencialin membranor përmes neurotransmiterëve, të cilit i dërgojnë sinjalet të dhimbjes në tru. Është në dy forma, në formë të kremit dhe në formë të patch, dhe me dy dozime 0,074% dhe 8%. Efektin mund ta ketë shumë të mirë, sikurse duloxetina. Terapi të reja janë pajisjet neuromoduluese. Pajisja për stimulimin e pacjes korrizore është një pajisje që është e aprovuar në vitin 2022 nga FDA për trajtimin e dhimbjes të neuropatia diabetike. Përpos kësaj, përdoren edhe stimulimi nervor me frekuenca elektromagnetike të modifikuara, tensi apo stimulimi elektrik transkutan, apo stimulimi elektrik neuromuskular, dhe Akademia Amerikane për Neurologji ka propozuar, ka sugjeruar përdorimin e acidit alfa-lipoik, vitaminës B12 dhe L-karnitinës për trajtimin e neuropatisë diabetike, por paraprakisht ka propozuar që të vazhdojnë ulëmtimet për sigurinë dhe efikasitetin e këtyre barnave. Do të thonë nuk janë të aprovuara, vetëm të rekomanduara. Dhe si një konkluzion ose përfundim, rritja e rasteve me neuropati diabetike të dhimbshme dhe pasojat që shkakton janë brengosshme. Mbi 50% të njerëzve që vijnë nga diabeti do zhvillojnë neuropati diabetike, prej tyre 16% do zhvillojnë neuropati të dhimbshme. Pasojat psikosociale dhe morbiditeti të neuropatia diabetike e dhimbshme janë të mëdha dhe udhëzimet për menaxhimin shkojnë në dy drejtime: parandalimin, pas të shfaqjen simptomat përmes kontrollimit të glikemisë, modifikimit të stilit të jetës dhe kujdesit për këmbët, dhe ndaljen e progresionit të smundjes nëse është e mundshme me menaxhimin e dhimbjes të neuropatia diabetike, qofshin format farmakologjike, qofshin format jo farmakologjike. Ju faleminderit për vëmendjen. Falenderojmë profesoreshën Vera për prezentimin. Vazhdojmë tutje me doktoreshën Mërvete Kabashin, Diabeti Melit, faktor i rrezikut për vdekjen të infarktit rronor në kujdesin intensiv në klinikën e neurologjisë. Janar shtator 2022. Për çështje teknike po ja ofrojmë aty prezentimin doktoreshës. Përshëndetje kolegë të nderuar, kam nderin të prezantoj punimin tim në Kongresin për diabet. Tema është diabeti melit si faktori riskut për vdekshmërinë nga infarkti i trurit. Dihet se presioni i lartë i gjakut është faktori kryesor i riskut për diabetin, për infarktin trunor. Gjithashtu pacientët me diabet janë në rrezik të shtuar të hipertensionit dhe infarktit trunor. Pacientët të cilët vojnë nga diabeti, veçanërisht diabeti tipi 2, kanë një rrezik 2 deri në 3 herë më të lartë për infarkt trunor, mortalitet më të lartë dhe përmirësim më të ngadalshëm pas infarktit trunor në krahasim me popullatën e përgjithshme. Diabeti është faktori më i madh i riskut potencial për infarkt trunor dhe vdekshmëri në studimet nga abort dhe kusisto. Në Evropë, 2 deri në 5% e popullsisë së rritur kanë diabet të tipit 2. Mosha është rreziku i infarktit trunor rritet proporcionalisht me moshën. 2/3 të infarktit trunor ndodhin te njerëzit më të vjetër se 65 vjeç. Rreziku difushohet çdo dekadë deri në 65 vjeç 2 herë, 75 vjeç 4
dhe më shumë se 85 vjeç 8 herë. Gjinia, krahasuar me femrat, meshkujt kanë më shumë rrezik për infarkt trunor. Diabeti rrit rrezikun e sëmundjeve të zemrës, ky është ndërlikim më i zakonshëm i diabetit, me rreth 4 herë te gratë, për vetëm 2 herë te burrat, dhe gratë kanë rezultate më të këqija pas një ataku në zemër. Ato kanë më shumë gjasa të vdesin nga një atak në zemër se sa burrat me diabet. Gratë gjithashtu janë në rrezik më të lartë të komplikimeve të tjera të lidhur me diabetin, si është efektin e pavarur të diabetit si një faktor i rrezikut për infarktin trunor. Presioni i lartë i gjakut është faktori më rrezikshëm i rrezikut për infarktin trunor. Gjithashtu si pacientët me diabet janë në rrezik të shtuar të hipertensionit dhe infarktit trunor. Studimi është realizuar në klinikën e neurologjisë në kujdesin intensiv në periudhën kohore janar-shtator 2022. Diagnoza është vendosur me histori të sëmundjes, ekzaminim neurologjik për vlerësimin e nivelit të vetdijes, sensibilitetit dhe funksionin vizual motorik gjuhësor për përcaktimin e shkakut, analiza laboratorike, tomografi të kompjuterizuar të trurit. Në ulëmtim janë vlerësuar mosha, gjinia, diabeti, tipi, ditët e hospitalizimit dhe lokalizimi struktural. Rezultatet janë prezantuar me metodë statistikore, grafikon dhe tabelë. Gjatë periudhës janar-shtator 2022 të hospitalizuar në klinikën neurologjisë në kujdesin intensiv kanë qenë 257 pacient. Nga 257 me përfundim fatal ishin 143, nga 143 të vdekur me infarkt trunor, 30 ishin me diabet mellit, nga 30 të vdekur 11 ishin meshkuj dhe 19 femra. Në grafikon është prezentuar mosha mesatare të vdekurve me diabet mellit dhe infarkt trunor, ajo ishte 47 vjeç. Me diabet mellit tip 2 ishin 30 pacient me lokalizim të sistemit karotit 28 dhe 2 me pacient me lokalizim struktural në sistemin e pastër të vaskularizimit. Mesatarja e qëndrimit në klinik ishte 2.5 ditë. Në këtë grafikon është prezentuar përqindja e gjinisë femrore dhe mashkullore, 36% ishin meshkuj dhe femra 63.4%. Mesatarja e qëndrimit dhe me thonë është në klinik është 2.5 ditë, mosha mesatare pacientëve 47 vjeç, numri hospitalizuar janar-shtator 2022 ishte 257 me përfundim fatal 143 ose 55.6%, nga diabeti mellit 30% ose 20.9%. Punimi është analizë retrospektive e mortalitetit nga diabeti mellit si faktori rrezikut për infarktin trunor në kujdesin intensiv në klinikën e neurologjisë në periudhën kohore janar-shtator 2022. Në këtë periudhë kohore për tretman mjekësor ishin 257 pacient, nga 257 në përfundim fatal ishin 143 ose 55.6%, nga 143 të vdekur, 30 ose 20.9% ishin me diabet mellit tip 2. Nga 30 prej tyre, 11 ose 36.6% ishin meshkuj, ndërsa 19 ose 63.4% ishin femra. Sipas të dhënave nga literatura, nga vdekjet me infarkt trunor 60% meshkuj dhe 33% e femrat i atribuohen diabetit. Subjektet diabetike kanë një rrezik shumë më të lartë të vdekjes nga infarkti trunor, veçanërisht gratë. Infarkti cerebral në pacient me diabet karakterizohet nga prevalenca e lartë të sëmundjes së enëve të vogla, si dhe sëmundjeve të enëve të mëdha. Është raportuar se diabeti lidhet me prevalencën dhe përparimin e sëmundjes së enëve të vogla cerebrale, duke përfshi infarktin e heshtur, të trurit dhe lezionit e lëndës së bardhë. Mortaliteti nga infarkti trunor me diabet si faktori rrezikut të pacient në kujdesin intensiv në klinikën e neurologjisë është i lartë në periudhën kohore janar-shtator 2022. Të dhënat janë të gjeshme me ato nga literatura. Mortaliteti është i lartë në çdo njësi të kujdesit intensiv në mbar botën. Protokollet e trajtimit janë standarde dhe ne i kemi aplikuar në departamentin tonë.
Diabeti melit është njëri nga faktorët të riskut për vdekshmëri nga infarkti trunor. Të dhënat nga literatura sugjerojnë se kozgjatja e diabetit është një faktor i rëndësishëm që kontribuon në rrezikun e infarktit trunor. Shërbimet mjekësore mund të ndikojnë në parandalimin dhe trajtimin e diabetit si faktor i riskut për infarktin trunor. Në rrezik më të lartë janë personat me diabet tip 2. Faleminderit për vëmendjen. Doktoresh, faleminderit për prezantimin. Dhe ne po afrohemi fundit dhe me që fundi është the last, the best should be. Kam nderin dhe kënaqësinë ta prezantoj profesor Dr. Halil Krasniqin, të cilin ndoshta shumica për ju e njohin. Profesor Dr. Halil Krasniqi është një kirurg eminent kombëtar dhe ndërkombëtar. Ka punuar dhe është bërë karrierën e vet e ka bërë në Heidelberg. Ju e dini në Heidelberg sa vështirë është me bërë një karrierë. Jam shumë krenar dhe duhet të jemi si popull krenar që në një universitet si të tillë, profesor Dr. Halil Krasniqi ka bërë karrierën e vet dhe profesor Halil Krasniqi do të bisedoj të na flas për sindromën e këmbës diabetike dhe trajtimin ndërlikuar i modern. Profesor Halil, urdhëroni këtë. Profesor i dashur Florin, shumë faleminderit për të fjalë, për prezantimin dhe këtë fjalë shumë bukura, cilat rrjedhin nga një njeri i cili ka me të vërtet një famë, një karrierë dhe një ekspertizë në kirurgji dhe në ortopedi. Ne kemi mësuar shumë nga ekspertiza e jote në spitale, por dhe në prezencë shkencore. Unë si fundit do t'i përsëris ato cilat i prezentuat ju dhe profesoresha Laura, por me gjithat do të përpiqem atë që është e mundur të prezentoj. Shumë faleminderit dhe mirë. Pra, shputa diabetike na përcjell neve kirurgës, por dhe internistat pothuajse tërë jetën. Në botë kryhen sot rreth numër të madh të amputacioneve dhe çdo 25 sekonda në botë kryhet një amputacion si pasojë e shputës diabetike. Tani, pra, është një kohë tjetër dhe numri i amputacioneve është rritur. Shputa diabetike, suspende gjojon. Çdo pacient i cili vun nga shputa diabetike, pa marrë parasysh nga cilat smundje ai vuan, nga smundjet interniste, nga smundjet nefrologjike, kardiovaskulare, shputa diabetike ka dëmtimin e njëjtë të shëndetit të shputës, e cila me procese e revaskularizacioni dhe operative mund të rikthehet pothuajse 50% në gjendje të mëparshme dhe çdo trajtim i një shpute diabetike ka për qëllim shërimin e varës, por jo atë që pacienti të rrit distancën e të ecurit. Incidenca e shputës diabetike është në rritje, kështu që në vitin 2001 kishim rreth 44.300 amputacione, në vitin 2011 rreth 60.000 dhe sot kemi rreth 80.000 amputacione në vit në Gjermani. Pa marrë parasysh se në cilin grad gjendet shputa diabetike 1, 2, 3 dhe 4, apo në atë 5, mundësia e revaskularizacionit mund të përmirësoj gjendjen shëndetësore të shputës në çdo aspekt. Ekzistojnë edhe senzor në qërap të veçanta të pacientëve me sëmundje diabetike, të cilat matin shtypjen, sepse me rëndësi është edhe pas e revaskularizacionit, edhe gjatë e revaskularizacionit, por edhe të indikacioni i një punimi kirurgjik, ekziston mundësia e shtypjes së shputës
redukimi i saj dhe përmirësimi i gjenës së përgjithshme edhe pas trajtimit të revaskularizzacionit. Qëllimi pra i çdo revaskularizzacioni është shërimi i parës dhe jo rritja e distancës së të ecurit. Një trajtim i shpurtës diabetike ka një efekt interdisiplinor dhe se mbaret shumë edhe nga kolegët tjerë. Pra, në radhë të parë, duhet shohim se cila është mundësia më e parë, mundësia më e afërt për trajtimin e një shpunje diabetike, do thotë caktimi i diagnozës, por edhe metodës së trajtimit. Në një kemi intervencionin, ballonimin apo stentimin e arterieve gjatë dentimit të qarkullimit të gjakut, pandej është mundësia me Fonix, Megavac, pastaj mundësia fundit është revaskulacioni me bypass, simpatikolyza, simpatikomia edhe në fund amputacioni. E di se asnjë kirurg apo ortoped nuk dëshiron të amputoj, por përpiqet deri në momentin e fundit që të mbaj ekstremitetin. Siç është e njohur, arterioza është shpërndarë në tërë organizmin dhe jo vetëm në një vend eksplicit. Prandaj, në pjesën krurale kemi rreth 20% të arterioskllerozës, kurse tek diabetikët kemi rreth 81% në trifukacion dhe në pjesën krurale janë rreth 79% të arterioskllerozës e cila atakon kryesisht brendësinë e arterieve dhe intimen. Intervencioni ka sot mundësi të shumta, si me ballonim, si me stentim, me numrat të shumtë të stentave, me përbarje të ndryshme, me përbarje të nitinolit, të mbyllur apo të hapur, të cilët të mundsojnë që ne të hapim arterien. Për shembull, intervencioni teknik me cutting ballon, i cili në një kohë edhe tërheq arteriosklerozën nga këmba dhe në anën tjetër edhe e bën hapjen apo dilatimin e arterjes. PTCA shifet këtu me stentimin e arterieve krurale, por duhet pa parasysh se çdo stentim i arterieve krurale edhe mund të mbyllet. Prandaj duhet të bëj indikacionin e veçantë para çdo pacienti dhe çdo sëmundje patologjie për stentim të arterieve krurale. Një ndër stentet të cilat ne i përdorim më shpesh është stenti i nitinolit, i cili ka një kraft radial shumë të madh dhe mund të implantohet edhe në kyçe, edhe në arealin poplital, por edhe në arealin femoral. Këtu kemi hapjen e arterieve të mbyllur në arealin e arteries femoral. Tu e shohim një pacient cilin e kemi trajtuar me një stent nitinol nga okluzioni i gjatë i arteries femorale dhe këtu është bërë revaskulizimi komplet i arteries femorale superficiale dhe pacienti arrin që të rritë distancën të ecur, por me atë edhe shërimin e plagës. Me mundësinë e depërtimit në arterë nga arteria femorale apo nga ijet, nga njëherë nuk është mundur që depërtojmë direkt në arterë krurale. Kështu që ne aplikojmë në ndikimin e CT-s të depërtojmë në arterët pedale, do thotë në aspektin retrograd nga shputa. Është arterë shumë e vogël, por pothuajse 80% të rasteve arrim të depërtojmë në arterët pedale që mos të shkaktojmë disekcion të arterjes, vetëm që pacienti të ketë mundësinë e revaskularizzacionit. Këtu janë një shembull i depërtimit në arterien tibialis posterior dhe atakimin e stentit apo të zondës në pjesën femorale. Në këtë angiografi shohim pacientin i cili është dilatuar me ballonin e PTCA-s në arealin poplital dhe anate krural, shifet qartë se trifukacioni ishte komplet i mbyllur dhe tani me një ballon dilatacion është hapur, por e cikall më parë në çdo rast nuk është e mundur edhe implantimi i ndonjë stenti. Edhe këtu kemi prap rezultate shumë të mira pas dilatimit të arteries poplitea tibialis anteriore dhe arteries dhe trifukacionit. Në këtë rast shifet edhe lezioni B
ku pacienti në fakt ka përfitu nga dilatacioni i këtij procesi, edhe një shifet në qartë në foton e parë që pothuajse asnjë artere native nuk është detaluar, por me ballonimin dhe pjesën ekstazive të ballonimit është hapur artera poplitea dhe ato krurale. Fatkeqësisht, po, kjo është metoda e megabakut, e cila tani pothuajse është në treg, e cila shërben në fakt për largimin e trombeve, të cilat krijohen në procesin aterosklerotik, jo vetëm në kirurgjinë vaskulare, por edhe në kardiologji, kanë një diametër shumë të vogël, dëpërton me funksion në arterje, në vendin ku janë krijuar trombet, para se të hapet arteria apo të bëhet një intervenim kirurgjik dhe të tërheqet trombi komplet, i cili është në brendësi të arterjes, do të me këtë rast shpëton shumë jeta të pacientëve edhe nga smundjet e infraktit kardial, por edhe nga okluzioni i arterjeve periferike. Do të futet senti në brendësi, rjeta e tërheq trombin dhe balloni i cili e okludon arterien nuk lejon që trombet të kalojnë në periferi. Mënyra tjetër të cilin është në dispozim të kirurgëve vaskular është foniksi. Foniksi është një aparatur gjithashtu me një diametër shumë të vogël, depërton edhe kjo gjithashtu në arteriet femorale dhe është e dedikuar hapin artereve krurale. Me këtë futëm në artere krurale, me një dimension si hapja e tuneleve, e grimcon plakat dhe i hedh në sipërfaqe, depërton komplet, pasaj është nevojshme edhe një dilatim me ballon dhe artera hapet komplet. Këtu janë në fakt rastet cilat janë trajtuar me Fonix dhe shputa është shëruar pothuajse komplet. Për të aplikuar një bypass i cili është konvencional, i cili në fakt kërkon më shumë punë, duhet ketë një indikacion. Do të në kirurgjinë vaskulare është shumë e rëndësishme që të caktohet indikacioni edhe mënyra trajtimit. Nëse indikacioni nuk është i saktë, nëse indikacioni nuk vjet në bazë të orientimeve shkencore dhe përvojës e kirurgut, atëherë edhe rezultati nuk do të ketë sukses. Edhe metoda e trajtimit është e rëndësishme. Pastaj duhet shifet a ka ndonjë arterie ku mund të lidhet bypassi, a ka ndonjë arterie e cila është aftë për revaskularization, a ka një venë autologe të pastër, edhe kështu që duhet të vinë aparatura tjera. Më rëndësi është të shifet se cili areal i shputës është i dëmtuar nga procesi diabetik, nga procesi absesiv, dhe kështu që të shifet në atë areal të bëhet revaskularizationi. Të shifet inspekcioni mënyra e trajtimit dhe aplikimi i një angiografie e cila mund të jetë intraoperativ apo preoperative. Ne e preferojmë angiografin fine needle angiografi, një angiografi e cila aplikohet me një gjilper shumë të vogël dhe në artere të veçanta, do të në artere cilat ne i kemi të nevojshme. Mund të them qartë se ne ndoshta kemi mësuar apo kemi lutur ortopedet, sikur profesor Florin na tregoi ku bëhet amputacioni, sepse asnjë kirurg vaskular nuk ka një ekspertizë qartë për një amputim. As jo që dëshiron, por as që nuk e njeh atë procedurë. Unë për vete ndoshta kalon tërë viti edhe nuk bëj 2 apo 3 amputime. Nëse është situata deri aty duhet dërguar diku tjetër se nuk e kam atë nuk mund ta kryej. Pastaj duhet shihim se ku duhet depërtojmë për një bypass në pjesën femorale, në pjesën popliteale, në cilën radhë apo në cilën radhitje ku duhet të lidhet bypassi, i cili nëse aplikohet një herë janë rreth 6 orë, cilat duhet të investojmë për një bypass. Nëse ai nuk ka efekt, atë nuk mund të humbni 6 orë dhe të bëjmë një bypass nëse ai pas disa ditësh edhe mbyllet. Duhet shifet procesi në fakt anatomik i çdo arterie, duhet shifet se si është vena, a mund ta marrim venën për bypass apo jo. Pastaj mënyra e bypassit, sepse në arterë krurale ka një diametër shumë të vogël. Vena është shumë e vogël, duhet shifet a bëjmë një peq në këtë lloj forme që anastomoza të jetë e hapur, bypassit të jetë një kohë gjatë e hapur, apo të bëjmë një rrethore, të bëjmë një zgjerim të bypassit apo një interponat.
Nëse bëmi anastomoz end-to-end anastomoz fund për fund, atër duhet vëmë një pjesë të gypit brenda në veni, kështu që anastomozat të mbetet të pasur. Metodën cilin unë e preferoj, por edhe kolegu im, i cili tani është kolegu profesori Zatman që ka kriju kirurgjin vaskular në Gjermani, aplikojmë metodën e stripping të artere femorali superficialis. Këtu është një shumë që hapet arteria, është një prerje në pjesën iliakale dhe shifet vetëm me një tel normal, hiqet tër dezobliterati nga arteria e mbyllur. Ja, këtu shifet si tërheqet arteria apo dezobliterati nga arteria, tani është arteria hapur, kjo arteria nuk ka nevojë për sentim, nuk ka nevojë për ngushtim të lumenit, por ka një lumen të gjërë dhe i tërë dezobliterati është larguar. Këtu shifin bile edhe trifukacioni, arteria tibialis posterior edhe anterior, dhe pa aplikim të në senti edhe pa aplikim të në doni baloni. Kjo metodë dhe mund përdoret me mirë ose me knatësi edhe në Kosovë, pra se nuk kemi shpenzimet mëdha për sentim, por përdorim vetëm aparatura cili ne e varim në këtë proces. Edhe njerë dezobliterati i cili është larguar nga procesi i dezobliterati, ja është edhe një, do dhe kjo është për 3 javësh, do dhe arteria femorale superficiale ka qenë komplet e okluduar dhe në të lloj formë bëhet stripping të arterisë femorale superficiale. Në disa kongrese nuk ka qenë edhe e mundur të perceptuot apo të pranohet nga kolegë derisa në fakt paraqitet me procese të videos. Këtu është pastaj arteria e hapur, e cila tani nuk ka as ngushtim të diametit, por as ballon apo stintim. Pas revaskularizimit shifet rezultatet e këmbës diabetike tek pacienti i cili është apliku bypassi. Ishte nevojshme transplantimi i lëkurës. Kjo është situata pas 6 muajsh. Pasaj, siç e përmendi edhe kolegja Laura, e rëndësishme është tek shputa diabetike të aplikohet edhe terapia me vakum. Terapia me vakum është e rëndësishme sepse bën granulacionin e indit, bën spastrimin e varës, dhe unë nuk kam probleme që ta aplikoj edhe në vendet ku janë afër bypassit, sepse aty është edhe kryesisht procesi, por pompën mund të rregullon me forci të caktuar. Në studimin tonë vitit 2001, pas aplikimit e bypassave rreth 81 pacient, 50% pas 6 viteve ka qenë të hapur, por t'jemi sinqert se çdo pacient i cili pranon një bypass krural, satësia e tij është 6 vite. Ne bëjmë 6 orë, 8 orë për aplikimin një bypassi krural dhe 5 vite, 6 vite, do thotë është e rëndësishme atë pjesë t'i dhurojmë pacientit një kvalitet të jetës. Ky është një pacient cilin e tregoj çdo herë me kënaqësi, sepse është amputuar në 2 këmbë, është bërë një rezekcion i mushkërisë, ka disa bypasse në zemër dhe prapse qëndron para klinikës dhe e ka cigaren në dorë. Është humbje e madhe për një pacient edhe ngarkimi tepër psiqik, edhe fizik, por edhe atë social, kur bëhet amputimi këmbëve. Ky ka dhimbje, ka një humbje të funksionalitetit trupor, por edhe të ndjenjes së vlerës personale. Ta person nuk kanë një vlerë, mendojnë që nuk kanë një vlerë me të inkuadrimit në jetën bashkëkohore, por ne jemi ata të cilët duhet t'i ofrojmë pacientëve një normalitet në jetë dhe t'i zbusim spaku dhimbjet cilat ata i posedojnë. Kjo është një pacient i cili në fakt është trajtu pas shputës diabetike, pas revaskularizimit vjen deri te terja apo krimi i thatë i nekrozëve, cilat nganjëherë mund të largohen edhe me një autoamputacion. Kjo ishte një paciente e cila fakt rreth 2 vite nuk pranonte amputimin me gjatë sepse kishte një infeksion kronik, një shputë diabetike dhe
me trajtim në fakt shumë të ashpër arriti deri të shërimi i plagës. Këtu është një bypass i cili është ekstra anatomik, i lidhur në arterien tibialis anterior dhe ka shpi deri të shërimi i shputës diabetike. Edhe këtu është një bypass i cili është lidhur kryesisht me dy arterie. Nga njëherë edhe duhet shiqu pacientin që në fakt ka dëshirë të shirohet këmba, por me operacion, me ndërhyrje mund ta keqsojmë situatën. Kështu që duhet amputu kamën ndoshta më herët sesa me ndonjë intervencion. Ky pacient është shëruar në fakt komplet pas amputimit, është bë revaskularizimi. Në fakt amputimi është kryer në një spital jashtë qendrës sonë dhe pasi është pranuar dhe është kryer revaskularizimi është shëruar varra. Ky është një bypass ure i cili lidhet në fakt në dy arterje dhe shërben që spaku bypassi një kohë të jetë i hapur. Nëse lidhen vetëm një arterje, e cila arterje ka një diametër të shkurt, atëherë me siguri se mbyllet bypassi. Këto janë format cilat aplikon në pjesën krurale, sepse aty është vendi kryesor ku bypasset mbyllen shpesh, bypasset nuk kanë efekte të gjata. Edhe këtu gjithashtu shihni se ku në çfarë arterie është lidhur bypassi. Por përpiqem profesor sa më shpejt. Nekrozat e thata, këtu shipet pas revaskularizacionit është bërë një auto-amputacion, dhe pjesa nekroze është ndarë vetë. Mund të them se para çdo amputacioni nga shputa diabetike duhet të shohim mundësitë e revaskularizimit. Do thotë çdo gjë e cila është dëmtuar nga aspekti fiziologjik edhe mund të regenerohet nëse i përkushtohemi me kujdesin dhe ekspertizën tonë. Qëllimi i revaskularizimit është shërimi i mbarës dhe jo komplet mobilizimi. Vendimi për të amputuar dhe zgjedhja e nivelit të amputimit duhet marrë parasysh pra perspektivat për shërimin e pacientit, e rehabilitimin dhe rivendosjen e cilësisë së jetës. Nëse ne pacientin e operojmë, i bëjmë një revaskularizim, duhet ta dimë shumë mirë se do të me vedijet plot, a do t'i ndihmojmë apo jo. Nga njëherë edhe veç e dëmtojmë. Kujdesi për këmbë diabetike kërkon mjekësinë interdisiplinare, pra sikur kirurg vaskular, ortoped, endokrinolog edhe të tjerët. Faleminderit shumë për vëmendje. Falenderoj doktor Halilin për këtë prezantim të shkëlqyeshëm. E di që është vonë, e di që jeni lodhën, e di që dita po mbyll, po më të fortit durojnë deri në fund. Die besten halten, die harten halten, Gjerman thonë më të fortit. Kishim rastin dëgjojmë kjo session ka qenë për mua shumë produktive, me që kemi ndëgjuar si nga aspekti i pjesës internës, kardiologëve, endokrinologëve, neurologëve dhe nga aspekti kirurgjikal, duke qenë nga ana ortopedike, traumatologjike, nga ana e kirurgjisë vaskulare. Për mendimin tim kishte qenë mirë këtu me një prezantim një kirurg plastik, i cili na kish kompletuar nashta këtë session me aty ku smundemi ne më asgjë me po ku bën intervenime spektakulare. Mund të them që kirurgët vaskular, neve ortopedëve, mua posaçërisht, ma kanë lehtësuar shumë jetën me që një shputë diabetike e pa ushqime me gjak do të ishte disponuar dhe prezantuar për amputacion. Prandaj do thotë këtu publikisht duhet të falenderoj kirurgët vaskular, cilët na i kanë ndihmuar punën shumë. Unë tash do të hapi punën e diskutimit, mirë po t'ju them një send që prej doktorëve të rinj po shoh këtu shumë, po ata cilët dojnë të bëjnë, se ne kemi bërë gjithçka, unë personalisht, që 25 vjet dhe kam përcjell një 4 doktoranda dhe kemi tentu pse ke shumë ta bën një klasifikim të shputës diabetike, e cila i përmbledh të gjitha kriteriumet të cilët na japin udhëzuesit si duhet të trajtojmë dhe kur duhet të trajtojmë. Nuk kemi pas sukses. Vetë kanë bën gjitha kombinimet, klasifikimi Wagner, klasifikimi Eichenholz, klasifikimet e mia, asnjëna nuk i përmban gjitha kriteret me që shputa diabetike është çaq komplekse që sa ta bësh një send thua, e kanë bën çket punë dhe kanë bën një klasifikim shumë të mirë, kur vjen me një shputë diabetike thotë ky nuk është në çket kriterium. Prandaj doktorat e ri, të cilat dojnë të bëjnë një PhD, të dojnë bëjnë një punë të mirë, i motivoj që
t'i përvishen kësaj pune se një klasifikim I cili përmbledh gjitha faktorët, gjitha kriteriumet të cilat I plotësojnë kushtet për me na bë një udhëzim dhe me I lehtësue vendimarrjen kur dhe çka me trajtuan, kishte me qenë një sen shumë mirë. Do të hapi punën e diskutimit, a keni dikush ndonjë pyetje sa I përket? Well, I would take the opportunity because you opened an interesting issue about classification, and indeed it's one of the topics of the international guideline on the diabetic foot, which is updated every 4 years. And it will be updated the following year. So I believe everyone who stayed here until now is motivated enough about the foot to attend that symposium. But the classification topic is one of those where there is not much consensus, and we always have to balance between simplicity on one side and completeness on the other. But I have a question for you. Because you talked about Charcot foot, which is a complication very prevalent, but very often overlooked because the people simply don't recognize it. I often say it's like an elephant, once seen, never forgotten, but first someone has to show you how it looks like. What I would like to know, you have shown us the treatment of very bad cases, huge deformities. But how do you approach a patient with acute Charcot? So red, hot, swollen foot. Thank you for this question. It's very practical and very interesting. You falenderit, I answer in the Albanian. Pyetja ka qenë shumë me vend perfekte pyetje, por kjo vjen për një profesoreshë që me të ka përvojë shumë tonë këtë temë. Trajtimi I shputës akute, Charcot shputës dhe zbulimi I hershëm është gold standard. Por fatkeqësisht pacienti nuk vjen, se nëse ne e zbulojmë Charcot shputën në fazën fillestare, në fazën akute, trajtimi është shumë më I suksesshëm, shumë më I lirë dhe shumë efektiv. Nëse vjen një shputë akute, por duhet mendohet se zakonisht fatkeqësisht pacientët shkojnë te dermatologët. Dhe dermatologu se në parë që e bën diagnostifikim erzipel. Dhe ja nis një 3 javë kombinimin me 3 antibiotik. Trajtim kur gjojë. Shputa diabetike akute është një shputë hiperemike. Shputë e skuqur, po jo erzipel. Nuk kam përjetu kur një teme që 35 vjet që punoj, asnjë erzipel I cili nuk ka dhimbje edhe nuk ka temperaturë. Shputa diabetike akute është e padhemshme dhe nuk ka temperaturë. Dhe trajtimi I shputës diabetike në stadiumin akut fillestar bëhet me imobilizim sipas konceptit Armstrong, është një full contact gips I cili këtu nuk po praktikohet shumë, unë kam tentuar tashmë shti edhe këtë funksion në Kosovë, I cili duhet të ndrohet 2 herë javë minimum, dhe është një gips kur gjos ka ku një farë filozofie me pak vatim, duhet këtë kontakt të afërt me shputën, pse? Për me bën fazën e qetësisë, me I prevenue komplikacionet e ulcerimit, dhe nëse e keni zonë në moshën e hershme, me një rezonancë magnetike, e cila bën fazën fillestare, dhe me një rezonancë magnetike kontrolluese pas 8 javë, e keni fituar shputën pa kurrë farë komplikimi, me një efekt me kosto shumë të vogla dhe me rikthimin dhe socializimin, se njëri prej neurologëve tha pacientët diabetik janë depresiv, janë të izolum, janë të hjekun për shoqërisë. Prandaj trajtimi në fazën akute është trajtim konservativ, I hershëm, imobilizim minimum 6 javë me gips dhe mandej me kpuca ortopedike të cilat bëhen sipas motjes. Thank you. We have a question right there, so please. Faleminderit. Ju përgëzoj gjithve, vërtet ka qenë sesioni për mu personalisht më interesante dhe pothuajse gati kompletum. Vërtet kanë qenë prezentimet shumë korrekte dhe didaktike.
kisha një pyetje për ju, pyetjen e parë e boni profesoresha, tash unë po e bëj për rastet kronike. Keni pas vështirësi me diferencu shkutën diabetike sharkët prej osteomielitit, duke di se osteomieliti do të shkon në progredim të infeksionit, derisa sharkët për shkak humbjes së percepcionitetit do të shkon në favor të inflamacionit. Edhe keni pas asnjë raste, edhe pyetja tjetër, keni përmend 2 herë PET CT edhe SPECT CT. Po e keni marrë si soshtetanën që të bëhet. A e praktikoni këto 2 metoda pikrisht e këto rastet e pasgjidhura? Po du me thonë, a keni në vështërsi kur keni për me përcaktu që është një shpur sharkët shputa? Doktoresh, me të lutë prezentohu që falami e jeti. Julieta Abdullahu, mjekësisë nukleare, ish pacientja e doktorit. Po për këta tjerë, ta din që me di që për një problemin e diagnostikës. Po, në falni, unë pse është hera e tretë që po të marrë pjesë në diskutime, po mendoj që faleminderit shumë. Tërësh faleminderit për pyetjen dhe po shitet që ka edhe në sektorin ku që ati nisin problemet njësë cilët din dhe janë të informuar për shputën dhe ju përgëzoj për këto pyetje, po më vjen shumë keq me thonë që po dini me i bë këto pyetje, se janë pyetje shumë të prekshme. Një sen duhet t'ju them, kolegë të dashur, mos keni shumë frikë prej infekcioneve të shputa diabetike. Infekcioni është komplikimi më i rënd, pa diskutim, po. Mirë po, infekcionet si të atilla dhe shputat e hapuna, kur nuk janë kontraindikacion për operim. Dikush thot ku be futve skalpelin ti në këtë shputë të infektume. Po shputa e infektume qelbi duhet evakuohet. Dhe nuk janë ulcerat plantare, nuk janë kur kontraindikacion për operim. Natyrisht ka raste ku i humbim shputat. Mos me thonë se atër kisha me një jo serios dhe rëndës. Por, do thot, shputat osteomieliti nuk është dhe tendenca jonë është që me trajtimin kirurgjikal ta kthejmë një shputë akute në një shputë kronike, e cila sekvencialisht ka dalë kuptohet me përfundimin, me revaskularizimin, ku kemi ushqyeshmërinë e mirë, atëre me bën trajtimin final. Kurse sa i përket spektit, ne e përdorim, me që e kam qatë luksus me përdoren, dhe posaçërisht në çeto rastet ku veç kemi më një infekcion shumë të lartë, ka sensitivitet dhe specifitetin shumë të lartë dhe ajo na jep praktikisht dhe drejtimin dhe kahjen kur dhe si të trajtojnë. Faleminderit shumë, prita këtë përgjigje, po deshta të them që kemi pas raste me qenë se unë punoj me scintigrafi me material radioaktiv, kemi pas raste ndonjëherë shumë vështirë të thuhet që është osteomielit apo shputë diabetike apo diçka tjetër, sepse metoda është shumë sensitive, dhe kështu që çdo shumica e ndryshimeve mund të japin performancën e njëjtë, për shembull si në fazën vaskulare, indeve të buta, apo dhe në fazën ashtrore. Mirë po, na fatkeqësisht nuk kena mundësi për mi siguru disa radiofarmak, të cilat na do të kishim mujt me zgjedh këtë problem shumë lehtë me leukocitet markume. Apo me galium, po nuk kemi ciklotron për galium, po me leukocitet markume spaku, po të kishim mujt me zgjedh këtë problem edhe saktësisht me, po du me thonë, diku 1% bajgit madhe me dhënë diagnozën. Sensitivi praktikohet hala shumë, dhe nuk ka dalë dhe s'ka me dalë kur më duket. Scintigrafia e ka vendin e vetë, por ju them për evaluim dhe për rezonanca magnetike është ajo e cila na jep informata për indet e buta, ani posaçërisht rezonanca magnetike, angioresonanca magnetike, do të thotë këtu mos përzina në vendet që tërkujt, ajo kishte me qenë me drejt një luksus i madh, e cila edhe na jep mundësinë dhe na tregon se a duhet dhe ku mundi të reagojmë. Prandaj do thotë këto janë sende shumë ndihme, pra diagnostikimi dhe specifiteti, sensitiviteti i teknikës janë shumë i lartë, por mos ikim prej fillimit aspektin klinik, ekzaminimin me fill dhe çka t'ju them nisën kolegë dashur. Këshire, kur kam filluar me çket patologji, mos bëni veshëm. Këtë nga thonë, a jeti normale ajo, se pacientat diabetik janë pacientat tron fillimisht, nuk bashkunojnë. Ti e thue, mos e pi dohanin, kur ta shif çati si dale, se në aldonin hiç. Ti thue, mos ha amëlsina, e ka blet një paketim që kaq, po, por dikur jeni të bindun shumë dhe mbind shumë vetë, në qoftë se e fitoni simpatinë e pacientit, dhe në qoftë se fitoni besimin të pacienti,
që ju jeni ai i cili trajtoni dhe ja përmirësoni cilësinë e jetës, ta dini që keni me krijuar bile një afërsi çast të madhe. Bile për unë thonë, ne kam një familje prej 500 njerëzve, se kam ja 500 shputa që të kam trajtuar fatmirësisht me sukses, në 7% të rasteve jo me sukses, të cilat i quaj si një familje se vinë me shumë qejf, i shoh me shumë qejf dhe nuk jam si përpara me thonë, "Ua, erdh prapë që kjo." Dhe posaçërisht duke e ditë kënaqësinë dhe falënderimin që familjarët, jo vetë pacientët, më çojnë letra shpesh e thonë, "Na i ki kthy kënaqësinë, kanë krijuar se këshire, shputa diabetike nuk është mirë mes me këtë na për shtëpi." Vetë gruaja thot burrit ikbe se po të shoh, po të vjen era ndekën diku. Prandaj duani me krijuar afërsi, duani me krijuar profesionalizëm dhe qasje, natyrisht kushton kjo kirurgjinë e dim se për ne thojmë në Austri, që thojmë ky pacient ka me procedurë deri në varr. Domethënë derisa të ishte gjallë, herë do këto ka marrë prapë. Ama bashkëpunimi i gusht, diagnostikim dhe qasja profesionale dhe posaçërisht familiarizimi me to është garanci e suksesit. A keni ndonjë pyetje për tjerë speaker? Urnoni mikrofoni, lutem. Quhem vetëm plana, jam mjek familjar dhe anesteziolog intensivist. Kisha po shef peshot gjithë ekspertat, kardiologji, nukleare, ortopedi, neurologji e tjera. Pyetja ime kishte qenë se di am ja bëu juga, am ja bëu vetit si anesteziolog, miratimi ose përpilimi i një protokolli për amputacion, për shembull, kishte qenë shumë me rëndësi. A ekziston apo bazohen disa protokolle të cilat janë në perëndim, siç është e Holandës, që unë kur e kam pa 122 faqe protokoll amputimi, indikacionet, kriteret e tjera. Kështu që pyetja është ajo, kur do të shohim një protokoll që mos vjen puna më thonë, jo kjo është për amputacion, jo kjo nuk është, ose është për trajtim, ose është infeksioni ose mjelit, po është artera se ka thënë sot do të antibiotikën deri te vani për me koncentrimi i barit në vend veprim, është parakusht marrit efektin e tij, ashtu që edhe për osteomielit doni protokoll për ato që kështu që pacienti me që trajtimi më efikas, më eficient. A bën më përgjigj unë pi Kosovës, se tani doktor Florimi pi qendrave të mëdha që trajton. Shife doktor Veton, protokolli është pacienti vet. Nuk ka protokoll për amputim. Nëse ekziston protokolli për amputim në këtë nivel ose në atë nivel, do me thonë e drejta me njëherë jepet spitalit regional me lexu protokollin edhe me thonë po valla po e amputoj. Do me thonë, gjendja e pacientit ta ordinon ty, unë e tregova pacientën e cila çfarë gjendje ka ardhur, për shembull. Ajo ka qenë gjendje antefinam. Në gjendje të tillë kur është pacienti ti, asaj të gjithë i kanë thonë me amputu komën, ka qenë region, mos haro, ka qenë Shkupe, ka qenë Shqipni, ajo ka ardhur në Kosovë për me shpëtu komën, jo për me amputu komën. Ajo një gishë pa të amputu. Ideja është që nëse në situata kur intoksikon, kur ki osteomielit, kur ki infekcion tron, ti ndevë buta, na kemi këto dhe ortopedin. Kur infekcioni hyn te tivës, ti prej edhe në hanë që e pacientin është e kotë. Nuk përmendëm na, nuk pa shpunime. Është që qenë kanë këtu edhe këta dy kolegët, edhe në këtë barokomor, do thot, kjo dhoma hiperbarike, do thot, përdoret për trajtim të shputës diabetike, do thot për hiperoksigenime këto, mirë po na nuk kemi mundësi ata me bo, edhe do thot me incizione, me nekrektomi të shpeshta, po nuk është e lehtë mi thonë pacientit po të amputoj. Qoftë edhe gjysë gishtje, e lene ma me amputu komën. Aq ma si unë e pi aspektit, kur ti danu për para femën, edhe ti thonë do të me he komën nivel femoral, tash para me nda. Qysh, do me thonë, du në relevat, ajo, s'ka protokoll është gjendja e pacientit. Se kërkush nuk ka qef me amputu. I have a comment on this. Of course, there is no protocol, but there are two very simple, I would say, issues. The first one is speed kills. So don't make any quick decisions, but think about the patient, take into account all his characteristics. And the second one is
by a famous surgeon, Theodor Kocher, who said, the surgeon is a doctor who can operate, but knows when not to. And what I normally do when I have a patient with a complicated foot, I send him to the surgeon, and if he's afraid, if he thinks, if I go to the surgeon, he'll cut off my leg, I repeat telling this that the surgeons know when they cannot operate. But the basic things we have to be sure about is, did we do everything we can conservatively to treat the infection? Have we done everything to improve the arterial blood supply? And have we done the offloading properly? But of course, if the patient has systemic sepsis, as she said, then of course we cannot wait. There are life-threatening situations, but on the other hand, if it's not so grave, then we should wait and think over slowly if the limb or the toe can be saved. Please. Aqui не приди про коллегу. Deixa eu participar për shumë vonë, po e cika unë me parë do thot një protokoll, një evidencë për amputimin do të deri këtu kur angishtat të atakuar do të amputu, apo kur është gjysma shputës do të amputu, në fakt nuk ekziston as në Gjermani. Ne vendosim vetë si kirurg, si një trajtus i një smundje e vendos vetë së bashku me pacientin. Unë thashtë edhe më parë, është shumë e rëndësishme që ta caktojmë metodën e trajtimit, por edhe indikacionin. Nganjëherë edhe dëmtojmë pacientin, por asnjë pacient nuk dëshiron të amputohet. Kështu që në fakt së bashku me pacientin e gjejmë çdo herë një rrugë me cilin do e provojmë, por jo gjatë. Kështu që në Gjermani ne nuk njohim një proces tillë, ndarjen por jo një amputacion. Fatkeqësisht jam dakord me Radi, nuk ka konsensus. Ne nuk ka. Nuk ka konsensus, nuk ka protokolle. Pacienti nënshkruan doktorëve tonë, informohet për krejt komplikimet. Shosh çështje marrëveshje se qynë dëgja, prap po foli për neve, për pyetje. Ty të vjen ora 3 natës, pacienti në gjendje antefinam, thash. Edhe ti e informon pacientin, ki situata në cila ti pacienti s'mundesh me informu hiç. Pra që që ki gjendje të toksikimin e tillë, qaj nuk mundet, ekziston letra, informohet pacienti, informon anesteziologu, informon kirurgu, që kjo, nënshkruajnë të dy palët, edhe matutje nuk kemi çka, materiali dërgohet histopatologji gjithmonë. Exactly. If you are dealing with a life-saving procedure, then there's no protocol, no time to wait, you have to do it, otherwise the patient will not only lose his leg, but he will lose his head. Yeah, and that's the... Fatkeqësisht bëhet fjalë për kirurgji urgjente, ku me vërtet nuk kemi kohë, dhe po them shkurt dhe qartë, nuk ka protokolle të cilat na lehtësojnë punën e gjyqit. Kisha pas qef njëherë me bëj një session këtu në Kosovë. Është një sen shumë cilin në çdo kongres e pisë shumë rëndësi, me shumë kënaqësi, me që një sen pyetëm, dokumentacioni dhe biseda preoperative dhe posaçërisht çka shkruhet, se çka folet humbet. Çka shkruhet është një garancë dhe një lehtësim në çdo proces gjyqësor. Unë një herë kam humbur një proces gjyqësor me 180.000 euro në Austri, me që ne kemi në kimik spital, na jep një kimik me 4 ngjyra. Dhe kam bën një nënshkrim me një vend me zi,
nuk e di çfarë dreqim ka çu me truz dhe ka me djelbër dhe ka thonë ki falsifiku dokument. Aus amen fletik, s'kam pas shans. 180.000 euro, spitali nuk e ka përbi let, por ju them edhe njerë, dokumentacioni me shkrim dhe mbyllja e marrëveshjes mes pacientit është garancë dhe lirim për çdo punë, edhe në qoftë se nganjëherë kirurgu nuk e ka bën punën çfarë sa duhet, natyrisht budallakimi mos t'i fal kushi hiç, ama domethënë protokoli dhe marrëveshja preoperative është një garancë për lirim për çdo procesi gjithësor. Profesor Florim, kam edhe një pyetje para se përfundojmë. Është kënaqësi madhe kur dëgjojmë që e trajton rregullisht shputën Çakon. Nuk e trajton çdo njeri dhe nuk ka dëshirë ta trajton çdo njeri. Në cilat raste bën angiografi të shputës apo angiografi krurale apo të këmbës kryesisht, varet nga mosha apo vlerëson vetë nga qarkullimi apo nga vlerësimet objektive? Një përgjigje shumë e shkurtër dhe shumë e gjatë, nëse nuk është urgjent te çdo pacient, pa përjashtim. Pa përjashtim se nuk kam shans. Pavarësisht për asaj për planifikim, për intervenim elektiv po flas. Për intervenim elektiv, do thotë nuk ka pacient që hynë sallë pa angiografi, edhe ata aktuale, se plot vinë thotë e kam po para 1-2 vjetëve, more para 2 vjetëve unë s'di çka ke pas, po ti tash duhet, domethënë, te diabetologu shkon pacienti, shkon te anesteziologu me pa është për intervenim apo jo, s'ka kontraindikacione majore, shkon e ban angiografin dhe mandej vend te unë, se unë kam atëherë shumë lehtë me planifikuar, a kam nevojë për një revaskularizim apo jo, se këshire shputën diabetike nëse nuk e mundesh edhe me hup, edhe nëse nuk është akute, domethënë, prandaj do thotë angiografia për me të përgjigj shkurtalisht te çdo pacient i cili nuk vjen si urgjencë duhet me shni para se. Edhe aty nganjëherë gjojmë kohë dhe gjojmë një argument, me thonë hajde t'ja bëjmë një angiografi ta shohim se ku është problemi, duke përjashtuar domethënë paraprakisht çdo pacient elektiv pa përjashtim bëhet me angiografi aktuale. Pyetje tjera? Në qoftë se se dia këtë një prezantim për fillimit, unë në prezantimin tim nuk e di jam dëgjuar, janë 400 raste në botë, i quhen CIPA sindrom, të cilat janë domethënë gjenetike, ato janë pur gjenetike, vetëm se 400 raste, unë kam derën dhe kënaqësinë 4 i kam trajtuar dhe janë të i trajtuar. Në Iran janë 15 pacientë, tjerë janë shpërndam, ama shputa diabetike nuk është punë gjenetike, ama janë 400 raste në botë, të cilat janë raste gjenetike. Unë po mendoj që u bon bollvon. Faleminderit gjithëve atyre që nduru deri në fund. Ishte kënaqësi. Faleminderit të prezantuesve dhe ju dëshiroj një mbrëmje shumë të këndshme edhe një kurs nesër suksesshëm atutje. Faleminderit shumë. Apo bëjmë një ligjërues. Një fotografi, në qoftë se keni mundësi.